nga dhe zotri, ja ku jemi si çdo të diel. Me si kërcerin kurdi, ma e. E po tash më han këmbë dhe më han duar, dasëm s'ka. I kemi gota të shu. U e ju në martonë, jo, ka një problem, vjen vera dhe i vlon gjaku Ervin Kurtit. Do mos me ditën e verës që kaluam, gjësa jave, me festove. Ku në punë, gjithë ditën montaj. Ka një problem, balokume nga gjitha lojet. Dhe kur ishte rasti për të marrë një bollokume për dhuru, diku tha jota se s'jam i sigurt. Dhe gjepa t'i kam e bollokume, shite. Jemi në një ditë speciale, me kishin në Oscar javën e kaluar, këta ka një grup, bashkë me mua dhe bëjnë debate. Cili personazh një filmi Oscar do doje të ishe? Ervin Kurti. Oscar. Unë nuk po them një personazh, por unë kam një eksperiencë shumë shkurt me Drew Barrymore Show, është një nga aktorët më të mirë të Hollywoodit, unë kam shku dhe kam parë, edhe pikërisht kjo xhaketë ka qenë, kur ajo më pa në publikën tha, I like your jacket, I want to talk with you, dhe fola me Drew Barrymore dhe i thash. I ka pëlqyer xhaketa dhe dëshiron të flisë me Ervinin. Pikërisht, edhe i folëm Jerry Jack me Drew Barrymore, kështu që ishte një. Për çfarë folësh? Folëm për filmin, folëm për ndjesinë që unë kisha kur ajo intervistonte të njerëzit dhe i thashme që je sigur dhe je me fëmi, e jasë në Shqipëri që unë atë jashtë shumë mirë. Nuk kapet prajmi me gjaket, po unë duat të dy gjëra sot, e para njëra gjithë. Vashdo kapet ti, se ti vatë e ka për mirë. Pa gjithë besimtarve musliman që janë në një muaj të shenjë, por kjo goca jonë sot starton një rrugtim të rikë, shu që sa më mbarë në Portokali. Sezoni e shënë të gjithë me ju për supportin, për diskutim, jeni familja ime dhe nuk do largoj mas njërë nga gjiri juaj dhe nga krau i djatë të Manush. Jam që i shqetsuar se me këtë veshë, mos kene i rol diversant. Jo, ti tani e kem shuar që ne jemi në aksion për punë, kështu të veshur sportiv dhe për një kërcit e gishtas, ndryshoj me Mervin Kurti dhe vinë gasi për show. Mas gjithë baka qarë personajet ishe tim një këto filmet, kush dhe ishte ne vinë shtylla. Tani, përvec se po i futem humojt me të dy këmbët në Portokali, shihemi në dark, bashkë, në prime time, do doja të provoja ndoshta rolin e një infermiere. Infermiere? Po, pacienti nuk e ndërtojnë. Pacienti anglez. Jo erotizëm, jo. Pacienti anglez. Nuk bëj fare me erotizëm, e di që do provokon të bledmanen, kjo gjëja, por, po e mkaj qënë se jam në mes të risive, po bëj një teaser për një projekt të ritimin, ka që po da të falenderit. Unë do kisha veshur gjaketën jeshile të Ervin Kurtit, do vijat e portokalia dhe ti do më thoshe, ti aty. I like you. Hajde këtu. Hajde këtu. Po të dalim si. Më ka dhënë bukë që ha, mos e bëni tani film ju. Gjera spanca. Pra, jo ta mbaroj. Un desha të jem në rolin e Ervinit, me Drew Barrymore. Okej, shumë mirë. Tani, filmi, roli që do doja unë nuk ishte për Oscar. Po çfarë ishte? Po është filmi favorit i imit, është roli i Zendaya. Te Dune, është një film që sapo ka dalë, është një fundit, është fantastik. Po, po, si është për Oscar e mi është, e për Oscar, për Oscar din tjetër. Po, më ruaj. Unë do doja të kisha një nga të rolet e spioneve ruse, ka të që janë vrasës e seriali, një film aksion, ka të të bukë. Si Nikita. Nuk, Nikita, se gazi më ka pakzuar me emrin Nikita, do mos kumë pleu flok. Po, dhe avjeri, pra dhe avjeri. Doja të isha gjerë gjithë të pesë herë jo. E bukur dhe kjo. Po. Po ti mund të jesh Gjergji ke 5 herë jo sezoni tjetër. Mundet. Dashur miq, e diella sot është po mos tu humbur. Ervin Kurtin sot e keni zjarr. Shkëlqys me xixa. Do qeshim sot dhe do emocionohemi. Plot energji e kemi. Do sot e ke apo jo? Po sot është më shumë e gura me gjëra dhe me i tandell poshtë. Ishte shumë e bukur. Pas pak. Doni gura. Tandell. Pas pak. Kur dëgjoj, do të kemi të ftuar shumë special ditën e sotme një personazh shumë të dashur për publikun shqiptar që na ka bërë të qeshim për vite e vite të tëra me humorin e saj fantastik. Megjithatë, më duket se sot për të qeshur dhe humor e paska zënë Ervin Kurti. Ku je Ervin Kurti? I provova të ndjesit. Ça do thonë që mish, që ne të afër dhe kam emocione. Sot me këto dy fundate të para qame dhe u bëm shumë melankolik, sot kemi vendosur që humorin e saj ne të shijojmë edhe me gjitha të marrim shumë pozitivitet. Do t'jemi vetëm pas pak me personazhin e ftuar për sot, ndjekim mini dokumentarin. Fiksojeni mirë këtë skenë. Fiksojeni mirë këtë karike. Fiksojeni mirë këtë emocion, sepse nis muzik kur dëgjoj. Ju prezantojmë me miqtë e aktorës e mirë njohur, Mariana Kondi.
Një lumë surprizash do të ndodhin sot, ndaj mos u largoni për asnjë moment nga ekrani. Unë jam gjetur shumë herë në skenë me materiale dhe me këngë ndryshme, por kjo sot një duhet totalisht ndryshe, për shkak se vi me një material të Luan Zhegut, një këngë goxha madhe, dhe fakti që do i bëjmë surprizë unë bashkë me njerëzit e saj më të afërt, artistes mirë njohur Mariana Conti, e shton shumë tepër peshën e emocioneve të mia sonte. Fakti që do jemi rrethuar me fëmijë që ajo punon, me njerëzit e saj më dashur, normalisht edhe unë ndihem pjesë e atij grupi aq të bukur dhe aq të lumtur. Ju uroj Marianës vetëm shëndet dhe mbarësinë familjen e saj. Hesht po them. Dhe mbyllë. Qyshe? Në 2025-ën festojmë 50 vjetorin e njohjes me Marianën. Asa i takoj të ishte në paralelin e parë sportive në gjimnazin Qemal Stafa, dhe unë them që kjo i bëri jashtëzakonisht mirë se me shumë sportivitet, me energjitë e një sportisti super talentuar, Mariana ndoqi gjithë rrugën e saj të artit. Këtë gjë provoi më së miri në Akademinë e Arteve me gjithë punët që ajo pati prezantuar atje, dhe sigurisht pastaj unë mendoj që në skenë Mariana demonstroi elasticitetin, po e quaj si një plastilin, pra një artiste e cila beson shumë tek bashkëpunëtori që udhëheq procesin krijues, dhe në të gjithën kohë do thoja që Mariana ishte në të gjitha punët që ka pasur dhe që zhvillon edhe sot e kësaj dite, një njeri i jo i fjalëve, por i punëve të bëra dhe të realizuara më së miri. Me Marianën kam gati 15 vite që njihem. Jemi njohur në fakt në Teatrin Kombëtar në një shfaqje Elektra. Luanim të dy aty, nuk e njihnim njëra tjetrën. Unë sigurisht e njeha si personalitet dhe si aktore Marianën. Dhe është bërë sebe faktikisht një natë me shi që kem mbaruar provat, kur më tha, nga e ke rrugën, thonë kisha çadër, nuk kishte çadër. I thash, këti nga rrugë e Kavajës e kam shpinë. Edhe unë andej, tha nga rrugë e Kavajës. Atëherë që atëherë nuk jemi ndarë, sepse të dyja kishim shpinë 500 metra larkë njëra tjetrës. Me Marianën nuk na ka ndjekur vetëm ajo shfaqje. Ne kemi luajtur edhe në shfaqje shumë të tjera, në filma bashk. Dhe kemi qenë dhe u bëm shoqe shumë të ngushta. Përveç se Mariana për mua është brillante. Mariana nuk ka mosh, dhe për këto unë e dua shumë. Erdhëm nga ëndra të jetë, duke mposhtur stuhite rrufe. Unë me Marianën kemi 5 vite që njihemi. Si fillim ishim bashkëpunëtore në një projekt. Aty u bëm mike shumë të ngushta, po tani e konsideroj si pjesë familjes. Ajo që më pëlqen ke Mariana është energjia që ka. Ajo të gjithë kolegët, rrethin e saj të ngushtë, miket e saj, i mbështet në çdo gjë që ato duan të marrin si iniciativë, si projekt. Mariana është e para që thot bëje, realizoje, dhe është ajo e para që të mbështet dhe thot fjalët e para pozitive. Mariana Conti, jam e sigurt që është një surprizë shumë e bukur. Thjesht nga emri dhe nga alegria që krijon kënga. Sepse dhe vetë natyra e Marianës është e gjitha alegro. Unë jam rritur me humorin e aktores të shumë të dashur të gjithë popullit shqiptar, të Mariana Kondit, dhe unë e përshëndes dhe uroj shëndet dhe jetë sa më të gjatë, Mariana, të dua. Mirë presim në studio Mariana Kondi! Hajde Mariana Kondi! Vini! Do najsi e jashtë zakonshme! Mirë se erdhe, Mariana. Mirë se u gjeta. Në si veçantë të kemi sërish në studion e të diellës, po. Sepse ti je me keshë jona e përhershme. Po. Po sot do vini një rol ndryshe. Ku e ke tangën? Ah, tanga pa tanga. Ka shkëlqyer në filmin e saj më të fundit, dukesh mjal me Ermali, po, më fal, çfarë tha burri ty kur pa me atë mini fundi me ato flokët? Çfarë tha tani? Tash i tha, sikur s'ka shumë lezet, tha se për moshën që ke, tha, sikur nuk do. Po ti i thash, unë s'bëra ndonjë gjë të keqe. Ah, fundi deri këtu edhe kaq. Po ti mos u vesh vetëm për tangën, vesh edhe për burrin në shtëpi. Po tash i është si tregoj se gjithë aty. Bravo, sekretet do t'i tregojmë. Nuk ishte vetëm ky projekt i fundit, Mariana, që ti vazhdon akoma shkëlqes të po jepet në gjithë Europën. Po, para dy javësh e kemi parë Marianën edhe në rolin e regjisores tek Plaza Suite. Tek Plaza Suite. Dua të di, ku ndihesh ti më mirë, tek roli i regjisores
apo ai aktores. Shiko, të thuash regjizor është fjalë shumë e madhe, po tani... por unë provova dhe thash me që themi nga fundi i karierës. Po se fundi, jo, jo. Ti provoj mirë këto sepse duhet. Në fakt, ti jesh regjizore, do një kulturë shumë të madhe. Mm-hmm. Por unë përdora atë metodën time duke mësuar të gjithë pjesën përmendësh dhe të gjithë personazheve dhe në fakt eksperjenca është ajo gjëja që të bën të dish eksperjenca. Ama Mariana e ndjeje sepse ne ishim bashkë duke parë shfaqjen e fundit dhe shikoje, ja, emocione, ndjenja, shumë mirë se ti. Tërvin se të duk. Po. Unë kënaqja dhe kam qeshur. Po, po. Ishin në fillim neve dhe Gajazi që më thoshte, "Bravo, bravo mama, ja ti kuptove pjesën." Edhe kjo kënaqja. Ka një është një mister. Regjia është një mister, është një gjë vërtet shumë e bukur. Ne urojmë të çojmë sërish në projekte të tjera. Jo, del tani, mos ke merak, del tjetri tani. Do të det. Pas ka prit fare Mariana. Ne bëja, a mund ta çojmë Marianën atje? Patjetër. Dhe Mariana të bëhet gati për emocione të bukura shumë sot. Çfarë do përjetosh ti këtu? Që do prije Allah, apo ku di unë që do prijetoj Ervin? Vazhdo folti, ne po ikim e ne vinën, vazhdo folti, ne vina ikim neve. Unë që do prijetoj, ta një të shojmë. Mariana e dashur, më ke thonë gjithmonë se familia është baza e jetës, e për ty, familia ka qenë dhe skena, magjia e saj, duart rokitjet e publikut, si dhe aktorët brillant të skenës shqiptare. Të kujton që kjo muzikë? Profesor Anagnost. Tani do t'i gjosh një zë, zërin në një ikone kinemaje, por me thjeshtësit të jashtë zakonshme. E dashë Mariana, të rojë më të mirën sonte. Ti, ke dekada që i bën njerëzit për busqeshën, të ndrojnë dhe t'i shtosh jetën. Po, profesor Dimitri thot që, si që thonë ju, aktori ka shumë role brenda vetes. Po duhet një regjizor, skenar, komedia, dram, që ti zbuloj këto. Dhe fati i deshi, që po flasë për punën që kemi bërë së bashku, regjizori janë agnosit të besoj mëmën të Gjoleka djali Abasit. Unë do të kujtoj të kam dikur gjatë gjithë kohës gjerimit, kam shtetur me qizë zemër. Dhe ishte roli vështirë, dramatik, dhe është bukur të dalësh publikut aty ku nuk të pratë. Abaz! Pavdes! Ishte momenti kur linje Gjolekës. Ishte moment delikat, shumë delikat, edhe ti kishe emocione, kuptohet. Po gjithë grupi po rinte në heshtje. Edhe unë isha mas kameras dhe po të vëshkoja me vëmendjet male. Regjizori, me kujdes Anagnosti, dori provat, nuk të konsumoj shumë, pa. Edhe fa qak. Edhe ti fillove dublin e parë, dublin e dytë, dublin e tretë, dhe ra një qëtësi absolute. Ishte moment shumë bukur. A ti themun që edhe Anagnosi që kishin dushime se ti aktore e komedisë, Po ishe aqë dramatike, në ato momente ka që dukurë dhe magjike, mund të them. Dhe gjatë gjithë periudhës, ti bërë një rol të mrekullueshëm, dhe në momentet kulmore ishe brillante. Ti i tregove publikut i dole ka që bukur edhe kolegve, që ti ke brëna vetës një dramë, edhe vazhdove karierën të ndër, dhe vazhdoje e dashër Mariana, ke energjit pashteshme, ishte emocion drithëruos, më në them, edhe unë të rojë më të mirën, Mariana.
dhe kam besim se ti ke brenda vetes përsëri rolet të mrekullueshme dhe do të japish publikut atë dashuri që ai ta ka dhënë nëpërmjet dur të rokitjeve. Ka qenë besnik ndaj teje në çdo moment, të bukur dhe të vështirë. Po ti je aq e dashur dhe për të gjithë, për familjen tënde dhe për shoqërinë. Unë me zipres të takoj, Mariana. Zonja e zotrin e madhja Roza Anagnosti. Preku, Mariana. Gjën më të bukur më ke bërë. Në fakt, këto lotë janë sepse unë kam kopa e parë Rozën. Sigurisht kam folur në telefon, ne imi mikesha shumë të mira, familjarisht. Dhe ajo thotë në fund që me zitët, duam që të takohemi. Dhe unë me të vërtet do shkoj të takoj. Këtë filozofe të skenës shqiptare, këtë njeri të mrekullueshëm, këtë artiste me vlerë, këtë nën shëmbullore, ajo është një njeri, ajo së bashku me bashkëshortin e saj. Ata më bën mua që unë të zgjohem, që unë të shkoj në teatrin kombëtar, duke më besuar këtë rol të bukur që e kishin ëndër dhe aktoret e teatrit kombëtar. Një falëndrimi jashtëzakonshëm për aktoren Roza Anagnosti, e cila e bëri me shumë dashuri këtë gjë sepse e meriton Mariana dhe misin tuaj. Qa të preku në gjithë të gjë? Unë presë vazhdimësin, shoqërin, dashurin, jetën së bashku me njerës me vlerë. Êshtë fatë kesh njerës të tilë, miqë. Nuk ka se sot... Me fatë është gjithë Shqipëria që ka Roza Anagnosit, një plejatë të tërë artistës dhe ty, Mariana. Roza, falemderit shpirt, falemderit pa fund. O shpirt, falemderit shumë, falemderit. Asa më knaqe. Ne ndoqëm pas e... Asa më knaqe, Ervin. U knaqe, atë më mbush shpirti. Më mbush, u knaqe, u knaqe. Je e lumtur tani? I shumë e lumtur janë. Shumë e lumtur, unë lumturohen, me këto lumturohen. Me këto lumturohen. Ishin lotë lumturie, pa diskutim. Dhe është të bukur kur merë mesajët të tila, ne ndoqëm pak edhe nga ato fjalë të ëmbla dhe të bukura që të përcolli Roza për ty, por pse ka qenë veçanërisht kaq i rëndësishëm për ty roli nënës tek Gjoleka Djala Bazet? Nga një rolet janë dhe rastësi, por profesor Anagnosi kishte kohë që e mendon të këtë gjë. Dhe mua, kur më tha që merr skenarin dhe lexoje, unë u çudita faktikisht, sepse duke menduar që janë aktorët e teatrit kombëtar. Thash unë, ç'ne? Po në fakt, Altin Basha më tha, sepse mora leje, se isha në Portokalli, dhe më tha që ai do t'japi me siguri një rol. Dhe aty u gëzova pa mas, sepse Roza bashkë me profesorin kishin ardhur dhe kishin parë çfaqet në teatrin e estradës. Dhe mua s'më shkonte mendja. Por pas ka qenë kjo arsyeja ku profesor Anagnosi shikonte interpretimet e mia, puna e tij. E prisi që do të ishte një rol aq dramatik edhe se si do të ndiheshe ti më pas e veshur me atë rol. Kur e lexova, ishte një mrekulli dhe kur më tha cili ishte roli për ty, dhe sigurisht unë i thash rolin që unë mora, dhe më vonë pasaj sigurisht që ishte një ndryshim tjetër e imja e karierës, ku unë kalova në teatr kombëtar edhe kalova një pjesë të kohës, kështu që meritat i ka profesor Anagnosi së bashku me Rozën. Njerëzit duhet të shpresojnë, shpresa është gjë e madhe. Asnjëherë njeriu nuk duhet t'i humbi shpresa, sidomos artisti. Mua s'më shkonte mendja kur që do luaj me profesor Anagnosin. Unë luajta çdo kush nga artistët që janë të rinj, duhet të shpresojnë patjetër. Ja si ti një ëndër kthehet në realitet. Mariana, jemi në fund të pjesës së parë. A e mendon vallë se kush mund të jetë pas këtyre mureve, pas këtij video walli dhe se çfarë këngë mund të ketë përgatitur për ty? Tashi, me gjithato gjërat që po më bënit nga mbrapa duke mbruajtur, nuk se kam iden, por me këtë muzikë ndoshta mund tjetë, se mund, muzika që unë kam qef, sepse ti the dhe për familjen, ndoshta nuk e di, muzika me tanin, ndoshta muzikë
tjetër, nuk e di. Do të ta lëm. Huaj ose shqiptare. Do t'ja lëm mister edhe për pak fare. Por Ervini ka një mesazh shumë të rëndësishëm për gjithë publikun po, që na ndjek. Po, shkon Ervina se kanë dhënë një muaj vetëm me Marianën. Ti e njeh me Dexin apo jo? Mozën. Moza. Moza e Medexit është fantastike. Është klinika Medex Albania me një përvojë europiane në standarde botërore në trajtimin e lëkurës. Ka produkte gjermane Medex, por ajo ka të disa shërbime që janë unike. Është DMG, enzyme therapy, që është made in America dhe gjithë vipët e Hollywoodit e kanë provuar. Po. Por ka edhe disa shërbime të tjera që janë unike në sallonin Medex, siç është Exilis, M-Sculpt Neo, M-Face Laser. A Game Pro dhe shumë ekskluzivitetet e tjera. Ndodhe në mësimshyri dhe klikoni tek numri që shikoni pashtë. Publicitet, që jemi pas pak me Renda Kondi. Se që mora një letër Po që pes vjet Si pentagram Që kjen me të babi Dhe të nga sa shumë Po të mundon Kesh kruar muzik që vjetër Për të më këpjullu Kesh shumë emocion Unë flet muzike Gjithë mon baj me vete Dhe shkruaj këngë Kuto e së më vjenë Por për që ti, sot asë gjës më kam betur Mi blet të bardë, po shkruaj këtë këm Profesor Milto Sa shpejt, rodhën vite Një enganjit Me prindrit përdore Me emrin fëmi Kur i ishim të vegjë Nga me e një përdore Të plinin qokovata Të plinin mërkullore Shpeshere në qotoli Pastaj nga buze qishmi Zemrat e mija Në shkullit e dreveshim Do atë që me bënim Nga ju e mësoni Në shkullit e dreveshim Krita ime Sa shpet rodhën vite Një e nga një Me prindrit përdore Me emri fëmi O prindër të dashur Mos valën në jet Shëtësime të tila Nuk njohët dhe vet Në zemër ju kemi O prindër të mi T'ju shohim të lumëtur Ne kemi dëshi Pesh herë të djelave, bashkë me fëmitë e mi Dale sot disë me ta qytetin ti I për këdhele, e flokët u lëmon Bashkë me ta këndoj Sa herë nga puna ta, e këthehem në shtëpi Të klosin bashkë me shok, fëmitë akoj Rëndje gësim, dje se mën shumëre Kur i për qafoj Bashk me fëmijët njëmë një gëzuar Jërë si qytetit tok me ta për shëndes është vëndi yë Janë rrugët tona Që me tjerë si kemi ngritu ne Bashk me fëmijët njëmë një gëzuar Jërë si qytetit tok me ta për shëndes është vëndi yë Janë rrugët tona Që me tjerë si kemi ngritu ne është vëndi yë, janë rrugët tona Që me tjerë si kemi ngritur ne
veç Mariana dhe të na thuash një fjalë. Një ulu pak dhe pastaj do bisedoj takosh. Ndjesia jote në këto momente. Shiko, ndjesia ime në këto momente ishte familja, sepse kjo këngë e ka pas kënduk ai Luan Xhegu dhe unë mbaj mend që kam qenë shtatzan dhe po xhironim. Dhe ndërkohë dhe punoja. Dhe kujtoja momentin që do lindja, që do bëhesha nën, do më thën familjen. Juve më futët njerëzit më të dashur këtu. Është profesor Milto. Milto Kutali, pedagog i nderuar në Akademinë e Arteve. Po, profesor Milto Kutali, që është i shkëlqyer nga të gjitha anët. Kemi punuar bashkë, kemi punuar disa pjesë bashkë dhe mbi të gjitha ai kishte seriozitetin, kishte mençurinë, mbi të gjitha kishte humanizmin, atë që sot mungon. Domethënë për mua kjo është, domethënë profesor Milto, të dua shpirt. Me që jemi ke profesor Milto, diçka për Marianën? Ne kam drejtën Mariana. Nuk isha i përgatitur që të shikoja këtë insertin e filmit. Nuk mendova që edhe ti do përmendje shtatzanin. Dhe unë fakt, kur po vija për këtu, kalova nga materniteti. Dhe përtisnin një dy grajtur. Pa më të dalja i quni apo jo, se me thonë drejtën, ta kemi prerë bileta, se po thyen skenat Mariana Kondi. Ike i qitë për tutje një tjetër mami. Hata, u bëvajsë. Vajz, e po mirë, tha shqyqyrë, tha i shalla, tha po luan në për ekrane, tha si Mariana Kondi, po bëhet artiste e filmi. Falitit, profesor. Qa po bëhet? Po presim, janë binyak. E po mirë, shko regjistroj të teni se i përgatit Mariana Kondi. Falitit, profesor. Vazdoj, Mariana, me Elfjana. Vazdoj, do vazdoj me Elon. Po. Ela të në i meri, aktore dhe më kisha jote. Ja të mikrofonin. Ajo është shumë e re, sigurisht. Po mua këtu me këto të reja sikur me ecën dhe është një kolege, një shoqe shumë e mirë, ka cilësi të mira, sepse mbi gjitha është një familjare e shkëlqyer, një femër që do familjen. Është pedagoge, është aktore e shkëlqyer dhe unë e dua pafund, madje edhe në lindjet e dy fëmijëve të saj un kanë marr pjesë. Me të jemi të 80. Ka edhe kaq veçantë misin që ti ke me Marianën. Mariana për mua nuk është thjesht një kolege, por Mariana për mua është motra e madhe që un nuk kam. Po. Oh, sa jo e bukur. Tani është Elkiana Gjipali, që është regjizore, që mua më ka mësuar të më ka mësuar se si duhet të interpretoj apo nuk e di si ta them stand-up comedy. Ishte e para që më tha që ti do ta bësh dhe kjo nuk diskutohet sepse unë për pak e lash. A e ndrite jo, apo e le? Absolutisht e bëra. Elkiana, edhe Elkiana ka cilësitë e saj dhe prandaj e dua. Mbi gjitha unë shoqërinë time më pëlqen shumë korrektesa, familja dhe pikrisht këto dy femrat, e sigurisht dhe profesor Milto, po të dyja femrat kanë të njëjtën gjë. Elkiana, zemra ime, kishim çfaqen e fundit. Madje tani po ndoshta do ta thot Elkiana se dy fjalë për Mariana, s'e shpjegoj Elkiana? Mariana është një uragan energjisë dhe i përfshin të gjithë ajo energjia e saj. Bën shumë mirë të gjitha rolet. Në rolet në skem, po dhe rolet në jetë. Është një shoqe shumë e mirë, një mike shumë e mirë, është një bashkëshorte e përkushtuar, është një mama shumë e mirë për Suanën edhe një gjyshe shumë e mirë për Asja. Pra këtë gjyshe së gjanti. Është një shumë. Faleminderit shumë Elkiana. Dhe këtë dëshmohet një gjë në këtë studio është që Mariana është mikesh e të gjithëve, pavarësisht brezave. Absolutisht. Apo jo, këto na vërtetoj të fëmijët që ne vina duhet të ndalojmë vetëm tek Eldis Arnjeti që është një këngëtar brezëtëri shumë i mirë dhe shumë cilësor i cili sapo e morë vesh do të këndonte këngën e kantautorit Luan Xhegu, të cilin ne e përshëndesim dhe Alban Male që e ri orkestroi. Do të ndërroj pa diskutim edhe kompozitorët Aleksandër Lalo e të tjerë të cilët i kanë krijuar këto hitet të padiskutueshme. Dhe ja ku Eldis sot do të thotë dy gjëra për ty, se si mbi ai në petkun e Luan Xhegut. Aha. Po. Ervin, është kënaqësi shumë e madhe që pata rastin të bëj një surprizë kaq bukur një artiste të mirë njohur si Mariana Kondi. Jam shumë i lumtur, uroj që edhe Luan Xhegut ta pëlqejë edhe këtë version të kolazhit të tij dhe dua t'i uroj Marianës vetëm shëndet në familjen e saj dhe asaj sepse është gjë e rëndësishme. Mariana, të pëlqeu versioni i Elditit? Më pëlqeu shumë Ervin, por neve kemi dhe të tjerët. Këta mrekullitë, kjo mrekullia tjetër se na mund të goja. Do ta kaloni me radhë emër mbi emër dhe diçka shumë të vogël për Mariana. Kristi, këto janë, këto unë e mbyllam në me
unë nuk e kam mbyllur, por po mendoj që mund të jetë edhe fundi me nxënësit e mi që këta më kanë dhënë jetë. Domun këta janë më të mrekullueshëm rrugë, nuk ka, nuk di se çfarë të them. Hajde, ja të fitë fort profesoresh Mariana. Emër më vjen edhe diçka për mua, Mariana. Kristi Basho, faleminderit që më dhe mundësinë të isha nxënësi juaj. Faleminderit shpirti. Bravo. Miguel Jata. Këto dy vite me Markon kanë qenë vitet e mia më të bukura në skenë. A zemra e falë. Faleminderit. Shpëdeshet kaloj. Amelia Toskaj, rrugtimi me Markon është tashmë duke bërë 4 vite dhe fjalët për ty Markon nuk do mbarojnë asnjëherë. Unë thjesht mund të them që je një njerëz shumë fantastik, do na mungosh shumë dhe të dua shumë. Faleminderit shpirt. Ajla? Ajla Baja dhe dua të them që 3 vitet që kam kaluar me Markon kanë qenë 3 nga vitet më të bukura dhe Marko është shembulli më i mirë dhe frymëzimi i së ardhmes. Faleminderit Marko që ke shpenzuar kohën tonë dhe me ne. Faleminderit ti shpirt. Që jeni dhe të zgjuar dhe të mençur gjithë. Unë jam vogël i grupit apo jo? Po. Rani. Si unë jam Ran Kasmi dhe Marko ju jeni inspirimi im drejt rrugës së artit aktrimit. Oh, sa bukur. Jan. Ditë ardhur fundi, po ne gjithë ndihemi shumë keq. Është e sigurt. Sepse gjithmonë prova apo kudo në përshfaqjen që japim kalojmë shumë bukur dhe këtë e pranojmë gjithë. Edhe prandaj do na mungosh. Të duam shumë. Faleminderit. Unë jam Eglis Toska, jam u bën 2 vite që jam nxënës i Zysh Markos. Marko, të falenderojmë shumë se për kushtimin dhe për dashurinë që na jep ti. Po sa të shkaftë studentët e tu. Për të Markon kam shumë gjëra për të të thënë, po shkurt dua të të them faleminderit që na sjell kënaqësi në skenë. Pozitivitet dhe që je një nën e përkushtuar mbi të gjitha me ne si dhe si shoqe, si motër, të dua shumë. Edhe më shpirt. Nojla. Unë jam Nojla Toskaj dhe dua që të thoja faleminderit për çdo gjë, faleminderit që na ke mësuar me shpirtin e aktrimit. Dua shumë. Faleminderit drit. Rojla. Unë jam Rojla Bogdi dhe Marko të falenderoj për përkushtimin dhe dashurinë që na jep çdo ditë. Të falenderoj shumë dhe jam e lumtur që kam një mësuese si ti. Faleminderit. Tani, me që e di që mezi po e prisi, do shkoni të jemi një përqafim të madh të gjithë. Një faleminderit të gjithë. Tuaj, shpejt një përqafim. Shpejt. A di shpi. Jo, më pas atë bukur dalë. Aman. Jemi drejt fundit të pjesës së dytë. Ne nuk të lëshojmë kollaj. Kemi edhe një surprizë tjetër për Marianën. Nevina. Ne ndërkohë reatojmë dhe e lëmë skenën për performancën e radhës. Nëna të dua shumë, unë po shkoj shumë me mamësime dhe jam regjistruar në kurs futbolli dhe jam e vetmja goca ti dhe do bëj shumë gola për ti. Ja të do futem këto? Ervin, më thuaj. Të arish të bëhesh gjyshe, ke një status të fuqishëm. Unë uroj çdo nën që ka lindur gocë dhe goca ka bërë fëmit, ato nëna të marrin këtë status të bukur të të bërit, të bërit, më morë goja shpirë se gajë. Të bërit gjyse, të përvojt një sinë të qënit, një gjyse. Nona. Nuk ka gjë më të bukur, asë një shkrimtar nuk e ka përshkruar ndjesin që ka dashurin nëna për fëmija. Si qëtë besa? Azja. Asja, sa do t'i thuash? Asjes do t'i them që pa tjetër mësimet, shkolla se pa dje nuk ka jetë. Përshëndesim dhe Suanën, mamin e Asjas, se shgota jote e vetmja. Tani si jote këngën, të cilën ti ma ke kënduar disa herë, por sot e sola këngëtan që ka kënduar. Oh, surpriza dhe filloj. Eri, më knaqe sot. Yeah.
të ndoqi fati Si moj së durua I ke më katile Unda dhe nga mua Si së të ndoqi fati moj Si moj së durua I ke më katile Unda dhe nga mua Marjona fras, marjona fras Marjona I tu dhe më la E I mjë je Mariana I tu dhe më la E I mjë je Dy e natën Rake truk të dera Zërin ta dë qova Ishe ti Mariana Ora dy e natën smon Rake truk të dera Zërin ta dë qova Ishe ti Mariana Mariana fras, Mariana sva Mariana I ku dhe më la E I mja je O moj Mariana Mariana fras, Mariana Mariana I ku dhe më la E I mja je O moj Mariana Ajajaj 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 O moj Mariana Si së ndoqi fati Si moj së durua I ke moj katile Unda dhe nga mua Si së ndoqi fati moj Si moj së durua I ke moj katile Unda dhe nga mua Këngëtare mirë njërë korçare E Armira Mirë se erde Mariana Mariana si unë Sërrisht e emocionuar Mariana Po sigurisht ishte surprizë e bukur Sepse e gjithë ky spektakli vogël le të themi është jeta ime Janë të tre familjar Bashkë me fëmijët kjo është jeta Një spektakli vogël i bërë me shumë dashurim E mirë si unë djeve që sot erde Që këngën tënë dhe të mirë njëhor Unë isha shumë e privilegjuar Për të qenë pjesë e surprizës për aktoren shumë të famshme, shumë të dashur Mariana Kodhi. Jam shumë e lumtur që jam këtu me ty dhe të uroj shëndet dhe jetë sa më të gjatë. Falenderoj. Mariana, ka pritur fare këtë surprizë, por mbetet një kujtim shumë i bukur për ty. Faleminderit shumë Mirana që gjetë kohën dhe erdhe këtu. Ti nuk do të shqetësosh, sepse ti këndon shumë mirë live në disa vende këtu të njohura në kryeqytet dhe ti s'do ikësh Mariana, ti vdesi shik për popullore. Me Ermirën, do shkojmë nga jugu, në veri, e deri në Shqipërit mesëm. Falemderi shumë. Pas një kalvar emocione, është dhe të mbyllëm ashtu si që duhet, me gzim, me are, me muzik të mirë, Ermira, skena për që. Falemderi. Falemderi shumë. Për në gjimnaz Të rashë pas mojë të rashë
kështu po vjen, po na vjen një djalë beqar, zemrën time ma ka marr, do një goca në pencere, për me pase kështu po vjen, po na vjen një djalë beqar, zemrën time ma ka marr, oj, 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 la je le, oj, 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 la je le, kujto pase vim të shi, ato ishin lotë e mi. Të dashur miq e Diellin Top Channel, sot kam mbritur në ndroq në një ambient shumë interesant me emrin Kështjella e Xhabeqos. Kemi për të vizituar mish shumë të veçantë dhe për të bërë një recetë po aq të shijshme sa gjithçka që ne kemi shërbyer për ju këtu në Të Bëftë Të Mirë, kështu që qëndroni me ne. E ja. Kështjellën e Xhabeqos dhe na ka pritur taku për të na zbuluar më tepër për detaje interesante edhe për zbuluar një pjesë të historikut sa i takon pikërisht një lokacioni ku ne kemi ardhur për ta vizituar sot. Taku, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Rruga për të ardhur deri këtu në ndroqë që isha më vërtet e mrekullueshme, shumë pikoreske, por do të marrim dhe informacione dhe detaje të tjera edhe mbi menun e gatimit plus dhe historikun e përgjithshëm. Pyetja e parë që ke për takun, jepi. Taku, si të ka vajtë vendja që të marrësh të impenjim kaq serioz dhe të ndërtosh një kështjellë ta transformosh në restorant? Kjo ishte një ëndër e realizuar e familjes tonë. Ne përpara vishim, bëshim zgara, e praktikoshim, pastroshim, çka mundeshim këtu, me sa mundeshim,
me sa kishim mundësi dhe në kohën e pandemis neve duke menduar gjithnjë që t'ikim me një ajër pastër për të marrë një për të mbjellur i diçka bio i diç edhe me familje morë iniciativën që edhe lëvizhim në atë kohë. Gjithë ata, më falë, gjithë ata që kanë qenë familjarë në fakt, ata që kanë pasë fëmijë të vegjël gjatë kohës pandemisë, e kanë pasur shumë prioritet dalje në natyrë dhe kontakti me natyrën. Kontakti me natyrën. Po, po, ne gjithu kanë shtyrë edhe kjo sent, po, dhe kjo gjë ne na shtyvi që vimë të rregullojmë diçka, të mjellim diçka dhe kjo ishte ideja që kishim dhënë ne nga gjyshi që na realizohet si ëndër. Edhe kjo pjesë e topës të origjinës tuaj për ta zhvilluar më tepër për ta sjellë në kohë moderne dhe jo vetëm ju ta shihonit atë bukuritë natyrës, po edhe gjithë brez pas brezi dhe kjo ishte investimi që ne bëm me sforcë i familjes tonë që të ngelet brez pas brezi kjo histori 100 vjeçare gjyshit. Po kjo ruajtja e originalitetit, se është që e dishte me të vërtet tepër original, gjanë si para 100 vjetësh, si që edhe e përmënde tani, kishte një, ka një lidhje shpirtërore, si gujishte. Shpirtërore. Se edhe gjyshi, ne, kështë e bukura kësaj është që ne kemi ndërtur me historinë e jetës gjyshit, që gjyshi ka qenë në kohën e vjetra partizon ka luftuar me Bab Meslymin, me Kaj Karafilin, dhe gjitha kjo është detajuar me dashuri. Po ne këtu jemi tani në këtë vend. E kemi arritur te oda apo jo? Te oda tatës ku priste gjithë fshatin atë në atë kohë që e ka qenë kavalier i madh, i respektonte dhe shifshin televizor se gjyshi ka pas atëre televizor Liria që shifshin gjithë, i mirëprisin si ke oda dhe unë jam munduar që me dashurinë me vetë si edhe në fotot këtu të gjithë trungun e familjes, të trungut të familjes dhe historisë tuaj. Për të qenë nga pak, qoftë edhe odat private, jeni në dy hapësire të ndryshme në Kështjellën e Xhabeqës që mund të shijojnë kushdo pak privatësi në momentin që konsumojnë një drekë me familjen, festat e tyre etj etj. Dy hapësira apo jo, dy oda? Kemi dy oda dhe 6 dhoma hoteli që janë në Oxhak, dhomat e hotelit dhe kondicioner Wi-Fi që janë të gjitha kushtet që me vështirësi më të madhe që i kemi sajuar, por janë aktualisht tu në fshat. Sepse duhet të themi dhe këtë që njerëzit duhet mendojnë që kur vinë të mendojnë që jemi fshat. Mos vinë sepse vinë ka ca që vinë ore dukta duatë dukta e ore duhet mendojmë që jemi fshat. Jo, një element shumë interesant që e kemi hasur në pak vende. Në fakt ishte orientimi gjatë gjithë rrugës, ku kishim shkruar me tabela dhe me gjet. Po, unë jam tipi atill që unë ku shkoj çdo destinacion që shkoj për vete, jam tipi ore, nuk ka tabelë ku të shkoj, ku të ashtu. Edhe këtë kisha fiksim vetë që ore ti orientojmë njerëz ashtu siç duhet. Edhe nëpër telefon mundohemi që ti orientojmë që ore në Google Maps na gjeni, na keni Kështjellën e Xhabeqës, mirë se vini edhe pa problem i orientojmë. Ishte arritshëm lehtësisht, themi drejtën. Përmendni që keni gjithashtu edhe dhoma, pra kushdo që ka dëshirë mund vita provoj, por edhe po ju zuri nata këtu me të gjithë qepet, ngrënat e tjera, të akomodoheni. Mund të akomodoheni. Këto akomodimet i kemi bërë çik komode si ambient fshati që është. Për arredimin ka qenë dora jota apo jo? Po, për arredimin ka qenë në mendje dhe fal bashkëpunimit me grupet e punës që un kam pasur dhe sugjerimet atyre un i kam marrë për bazë. Edhe familja na ka ndihmuar që shifse duro këtu, duro aty se u bë 3 vjet më unë, për shembull që me iniciativën e familjes, me mbështetjen e çdo lloj dashamirë si timi që ne kemi arritur deri këtu ku jemi. Po punët e mira duan kohën. Edhe ka qenë me detaja, përzemërsisht me dashuri çdo detaj që ne edhe kemi pasur ëndër realizuam si. Po me ustallarët, se në përgjithësi ka gjithmonë vështirësi gjatë fazës ndërtimit, ne e dimë edhe unë. Aty ka mëra konçetore, jepi ndonjë këshill. Se ruajtja e originalitetit për ustallarët, ti themi të një brezi nuk është edhe shumë e thjeshtë. Në ustallarë, du me thënë drejtën, kam pas babajnë që i kanë dhe mbi kokë edhe unë i bësh atë mirin, babaj i bësh e treptin edhe kjo ka qenë kjo ka qenë pjesa që edhe babajnë e kam shumë krah bashkëpunim me njëri tjetrin dhe ai
dhe bëjmë shu, dhe bëjmë ashtu, dhe me sforco, çdo gjë me sforco, sepse 3 vjetë e gjysë mund, nuk i thëjmë pak, 3 vjetë e gjysë. Dhe nuk ka shkuar dëmë, sepse na the që ka qenë një fluks i arzakonshëm njerëzish që në vitin tuaj të parë. Na ke zbuluar edhe që nga ferma direkte në kuzhinën tuaj mund të provojmë këtu gatime unike, tipike të fshatit, bio. Po pa tjetër, aty do dilja unë tani. Dhe përgatisim të shërim dhe ne një recetë sot edhe zbulim pak më tepër detaje se takon gatime. Nuk mund të rinim pa parë dhe pak bashkën e kështjellës së Xhabeqos dhe jemi këtu me Zanin. Zani do të na sqarosh tani se çka ke mbjell me duart e tua ose me ata që të ndihmojnë. Them të drejtën derisa bëm kështjellën para 3 vjetëve, ne menduam edhe për këto zonat e gjonat e vendit. Jemi duke afruar tek pjesa e Majdanozit. Majdanozi, kopri mi fjalë konkretisht shikoni edhe vet. Është gjë e shkëlqyer fare sepse afrimi pak si e quajnë çunin që pokor? Afrim. Afrim. Si kalove? Mirë si jeni. A e vjen tufta, shikojmë lutem sa më vërtet. Ky jemi, ky jemi mban baçit. Afrimi i lumshin duart. Po. Ë, ka bën cilësore. Majdanozi shumë i shëndetshëm. Po, cilësore shumë. Shumë i shëndetshëm. Edhe kopër. Edhe kopër, ja do të shikoni. Vet konkretisht mjafton vetëm kjo sipërfaqe kurore apo kemi të tjera, kemi plot 27 hektar, fjali kemi deri poshtë bujqësi për prodhime për kështjellën, për restorant komplet për kështjellën kemi bë, dhe patatat janë deri në anën tjetër, për shkakun kemi miell patatës, se patatat është sezoni tani, po sezoni, po juve ju lumshit gomët, falenderit sepse këtu ka gjithçka, edhe janë bio. Jemi futur në kuzhinë, kemi përveshur mëngët, dorashat gati me shefen, me Bona, që na zbuloj sot recetën për gjithë shikuesit tan. Do të bëjmë një çumë shtore, do ta qajmë. Çumë shtore në shtëpisë po e përgatisim. Kemi gjithë kokrat. Ani, gjash vez. Do të thosh ti hevash. Dhe miellin e grurit, pa miseshtin. Miseshtin, sheqer, 26 lir, çumë gjithashtu. Unë vezët i theva të dyja, e theva sot gjithë. Të gjashtë të hevash. Kjo këtu çfarë është? Është vanilje për aromë. Vanilje për aromë do ta kemi në fond. Ingredienti kryesor sigurisht dihet që është mielli Ola në recetat tona. Kemi paketim 1 kg që është aq i shijshëm për të gjitha shtëpiake dhe jo vetëm për gjitha ambisat tona. Dhe është i gjashtë. Më i zgjedhur për të gjitha llojet e gatimeve, veçanërisht mielli i mistrit që bën akoma më të shijshëm. Vazhdosh të rrafësh. Dhe sa mirë kombinohet me të gjitha produktet që kemi gatuar deri tani. Po. Më erdhi një koban tani Levina që të rrafë. Mielli Nola mund ta porositësh edhe online, se nuk është vetëm në gjitha pikat e shitjes në Shqipëri, por e kemi edhe në Angli. Për gjithë ata që duan ta porositësin, mund të kontaktojnë në faqen e Instagramit. Mjellit bis poshtë atë flasë. Më basë, që dhe të atë Levina? Në mbajtja mund të recetën? Dhe shëkjeri. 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 Të gjithin të në? Po. Qëtësor mu se, se do të angresh? Je mbëlsi fare, s'ka që shumë shëqe. Unë po më ndëm të jetë pak nga pak, po qëtësori me të bëtë që mjash për ma të rasten. Qëtësor ku po të fiteron aty? Kuj do janë zirë është i natin? Një natat të pikut. Një natat të pikut. Kë more, me kë e ke i natin këto vit? Këto vit e kam i natin... Me kë? Me kë me... Pritë të mendoj një sekundë. Me ata që kisha i natin, jo, nuk bëhem i thush. Me kë e ke i natin? E kam pas i natin me jetmirin. Me jetmirin? Po. Pse? Po e more vështi që jetmirin... Ha? Ka përmundur ty? Po. Pse që ka thënë? Nuk e diçka ka thënë tamam tamam, po diçka e ka thënë. Jo, e ka marrë natin se nuk më ka përmendur. Ah, okay. E marri me gjysmën e çumshit apo çelë? Gjysmën, gjysmën. Gjysmën. Besa kash? Po më shtat? Jo, s'ta mash. Më pas çfarë do shtoj? Do shtosh miellin. E mistrit, miellin e mirë, s'ka problem. Po, ta shtoj jemi okay? Të gjithën. Ne vina gjatë në presë do ta shkëndë, do ta hedhim në fund. Edhe të grurit.
Shtojmë dhe mjellin e gruar. Sa pasi kemi këtu? Unë këtu kemi. Nga 6 lugë. Nga 6 lugë mija? Po. Dhe është mjaftushin për sa person? Po. Në është për 8 persona. 8 persona. Ka bëjmë që i prendë gjithë familjës. Po. Hedhe një seshte. Të gjitha? Po. Që të sarë si duke gjalpi? Gjalpi më rëgullushë. I shishëm dhe nga shumë aromatikë. Ha, si për hebe, hebe gjithë. Ade mund të përdojrë, ade për parfum dhe përzish me... Për parfum? Po, mund të përzish me... Me pak majdanos, me... Ta zjejmë fort, ti marim ma... Brado, nuk kam mundësi. Po, edhe këtë kam mundësi. El vanilje, el vanilje. Jemi shumë avrë përfundimit, apo? Po, edhe pak gjalpi. Edhe pak gjalpi. Unë sot i bëra bisht në fakt pak punës me kërësëtetine dhe të shumë interesant. Unë kisha para se gjalpi? Dë luk. Dë luk gjalpi. Po. Tjetë pa meraka, tërë. Po. Qetësor, ha more, më bëj një kompliment sot. Të lumë shinduar në vina, gjalpi në gjatë në mënyrë të mrekullushme. Ja ke marrë sot, ja ka marrë dashumik me të të dohën gatë në Tani, na mbetet vetëm që ta shtojmë këtë përzirje në qumshtin që e kemi vendosur po, ta të trajzojmë ti. Të ngrohet. Gazi, po. Dhe mund ta shtojmë atje për më pas kur ta vendosur në tepsi. Do lëmë vetë tepsinjet me gjalp. Do lëni pak gjalp të freskët me vitë tepsi do ta lëmë ato, sa shumë i mirë. Bëjmë gjalp të freskët. Se më aromën më të mirë. Po, marrni aromën. Gjalp tepsit? Po të dyja. A kam që do të gatuim për 8 veta? Për 8 veta. Për 4 veta është një tepsi. Në përgjithësi klientët e preferojnë përveç kësaj ëmbëlsire ka një preferencë tjetër që ka është tradicionale e zonës? Po, është dhe Revania, dhe Hashuri. Edhe Hashuri ti përgatit një këtu? Edhe Hasude. Po sot s'kemi bërë Hasude. Atëre, në vina unë e kam përgati një në tërësi. Ne edhim që ti e qëtë më me i shkatë. Jo, se jam me i shkatë. Ma bashkë po unë i bëjmë me dashuri se që cori ke shkatë po e sikur. Kush i bën punët nga dalë i bën gjithmonë më mirë. Kjo e kërshkim të ja. Kështë me falëpore e mështeti me një e të si të mashtë. Një një të që e shumë. Ja do t'ja bëjmë që e në gjithë. A të jemi gati për të shumë. Po gati. Ju mund të vazhdojnë i të shumë të shumështi. Gati, po gati, përfundim. Tani vetëm për të shtuar në dy tepsi. Me faka të rrugë, ta hedhëm këtë tepsi, po. Okej. Okay. Ja. Të vazhdoj të... Mushe hullë dhe tani të fillon. E të vazhdoj të hap në tepsi. Po. Ka në infant që du të shtuar? Ska gjësë hapet vetë. Hapet vetë. Hapet vetë. Vetëm të shtuar sa herë, gjërë vjenë, ndalohet ajo në bëllësia. Fantastika. Qetësor. Ta hedhim kështu apo do ta hedhim me lupë? Ata hedhim kështu. Ata hedhim kështu tani, nëse bëjmë si delikat më shumë siç duhet se. Në kushte pune jemi. Kur ka fluks, sidomos në vina punohet edhe më shpejt. Po, po. Perfekt fare. Na kam një çift pak. Do të hedhim gjithë akona se nuk duket gjithë në ekran. Po. Duket shumë e mirë. Okej. Po. Edhe pak këtu. Edhe pak këtu. Edhe pak të qetësoj se mërzitet i ngelet hapi. Po, të dhe mjë më bërë djetë e barabat, ma ndjetë të amasin dërek. Mos ke ti më shumë të umërë. Jo, a di zina pak të shkëmë. Jo, se mjaftër. Se... Tani, vetëm të kap, gjë me vejtë. Pak gjalp, pak gjalp edhe vezo. Unë ato lukën e bëra, sa të qështoj? Hobi, hedi prapë, edhe kësa, edhe kësa. Të dy java. Të dyve. Edhe si gjalpi e bën të mirë të që piqet edhe pastaj me pushin e vezëve. Gjalpi si që parë e qimë dubeku ishte këtu, ma dhja me vina të, po kuriosita që ka edhe gjalpi, se kemi marrë gjini. Po, si punët për gjysë të me bën. Ka të bënë si kur bënë i shkenc madhe. Nuk më le një punë që ta qoj deri në fund të marrë. Shtoj me gjalpi? Hedhë. E kemi lyrë dhe me vezë në fund fare pa. Dhe e kemi të gjithë. Ta shtemë përfundim e vetëm për forën. Vetëm për lamentusur. Dhe e pjekim të forë. Me sa temperaturë? Të 180, me ndonë? Po, 180. 180. Kurën e jemi përgati, unë me punën e vendosim në forë, ndërko që cori, ka sa punë të tjera për të zidur. Po. Unë do të klasë gildi, sepse gildi ka informacion shumë veçantë mbi mëllënjën dhe shkurtën. Janë dy zorë që shumë interesantë, që ka mëllën të vajë.
Tani këtu me të, ne do të ditë shef Gildi, si të do të na flasi për shpendet e ekra. Gildi, të lutam. Përshëndetje. Si kalove? Si na erdhe? Mirë se gjetëm. Jemi shumë kurioz të dim edhe teleshikuesit edhe ne mbi shpendet e egër që trajtoni këtu në restorant. Patjetër, shpendet e egër të cilën trajtojmë në restorantin ton janë mëllënje dhe shkurtëza, për vetë faktin për arsye se ka ullishte. Ka ullishte, e ullishte se ushqimi tyre preferuar dhe ne këto e kemi një ndër produktet më kursore dhe klientët që ne preferojnë. Për vetë faktin sepse ne e bëm edhe në grill, patjetër. Sepse do të shikoj pak se si e bëni në patjetër. Atëherë kemi mëllënjen, të cilën është e kapur nga njerëzit e zonës, të cilën ai sjellin. Thjesht ne japim një proces të vogël për djegje, patjetër, edhe pastrojmë edhe sistem mohët. Kto shërben edhe në përdhomat e hotelit, ka çamë shpjegove pak? Sigurisht, sigurisht. Pak më parë, parësi se dhomat e hotelit kanë një xhak edhe për shkak të pushit, njerëzit duan privatsinë atyre dhe rrinë duke shijuar një vakt të shkëlqyer si në drekë ashtu edhe në darkë. Ko e gatimit është shumë e shkurtër, pra? Është shumë e shkurtër, sigurisht. Atë pasi kemi përcjelluar pak, domethënë, edhe nga pendët e vogla, sigurisht. Atë e fillojmë direkt me marinimin e këtyre. Kryesisht nuk do mungoj vaji ulliri, i cili është sigurisht është mbret i zonës. Kemi gjetur që ndroqi një tatë për incilsi të lartë. Pit, piper, edhe rozmarinë e Baçës. E zbukurona dhe rozmarina. Sigurisht. Në zonë e zbukurona bën... Kesh pjesa me kresore, thjesht mishi do pak trajtim në kuptimi që edhe... Do prekur me duar mirë, do fërkuar që vaj të... Pa tjetër. Do futet në telsit mishit. Bër, laf. Atëherë, kesh e gjitha, dhe cilët e lem të marinohet për 3-4 minuta. Pasaj, bëm gati dhe pjesën e prushit, dhe cilët... Kry vjet jetë gati, ke një temperaturë shumë të lartë. Do të t'i vendosim... Pa tjetër. Në zgar. Ai modeli tjetër që po shikoj aty dy zogj. Ai është njëti model. Është njëti model, por arsye e kam vendosur aty nga temperatura të cilët prushi lëshon e pjek atë akoma më mirë si në furrë. Në mos u shqetëso, do të shijojmë në tavolinë dhe kemi për të dhënë vendosje dhe opinion. Një proces ndodh edhe me shkurzën. Shkurza po ashtu është një ndër shpendët e egër të cilët është në zonës edhe sigurisht. Është në këtë pjesë. Paska më shumë është pak më e madhe, është pak më e madhe. Sa si mishi? Është pak më e madhe, duke një mollëje varion deri në 50 deri 60 gram produkt, ndoshta kjo vetë te 150 160 gram. 160 gram. Po është një proces, por thjesht që bën pak më shumë kohë se sa mollënia. Kjo dihet. Do t'i shijoj. Patjetër, a më bëhet. Por kemi diçka tjetër për arsye që ne këto e bëjmë në mënyrë tradicionale siç e moti. Po. Thjesht kri, piper, rozmarin, por ka disa njerëz që duan t'i shijojnë me këto produktet. Ne kemi bërë mishelët të cilën e ke përgatitur vetë. Po, është një salcë e reduktuar. Po, ta shikoj pa. Të cilët janë në pjatë, kanë disa njerëz se është pak e ëmbël dhe në shijen e rrushit, domethënë. Edhe ti do ta provojmë dashur. Patjetër. Do t'i themi edhe se sa shijshme dhe sa të çka gusto interesante që do të ketë. Se shikoj na kremozitetin. Atëre, misë në erë në trezën tonë, kjo është treza e shtëpis, ku në cilën fillem me mezën, pasaj fillem me salatën e paqes, kemi dhe fazanin me shorja. Fazanin që është tu, pa tjetër. Mund të hedhim bazën e alkoholit, lutëm. Qetësar, në vërë plakon! Fazanin që nga shtu një bukur këshu, mund të apar dhe fazanin të tjerën e bine janë të bukur. Fazanin që të këtë mund të vendosin, të fazanin? Pa tjetër. Vetëm me kujdes, qetësar, mos digjesh. Edhe mos na dikësh gjithëve. Futet të pjesët të shpendet e ekë të cilët ne kemi në shtëpin tonë. Edhe pak më parë që bëm dhe mëllenjën dhe shkurëzën, por kemi dhe në qullë aty shkurëzën dhe mëllenjën të cilën ne shëshërën dhe pak kosë. Shkurëzën dhe mëllenjën, shkurëzën dhe mëllenjën një kemi këtu, pa tjetër. Duken shumë të mira. Ska një qëtësor kape me dorë, zë da një u bëm një sezon e tërë nuk kam berak nga dora jote, hiku kjo punë. Kërësisht jenë fokusuar të gatimet tradicionale të zonës, në kërësisht pjesë më të male kemi dhe nga Baça, edhe nga bashkatëmërë të anë në guptim, në ndivojnë ato. Kjo pjesa këtu nuk më tregove këtë uapën e madhe të mishit? Është tibon pjesa e mishit, është mishvishi. Mishvishi? Pa tjetër. Duken gjitha shumë të shishme. Kemi me bërengët e shtëpis, kemi me qumësht dhe me spinaq.
Kemi këtu dhe kofshën e qengjit. Kofshën e qengjit, qengjit është bërë në furë, është një ndër pjesët e mishit, ose një në mishat më të preferuar të klientëve tanë. Ne vina sa ditë do të na dyne ta mbarojmë këtë. Tani, do bëjmë një sqarim për mishin që na ndjekin nga ekrani dhe ton sa qef ju kënaqeni duke ngrënë. Të gjithën këtë mbas të regjistrojmë, ulemi dhe na bashkojmë gjithë mishin që na kanë ndihmuar, qoftë edhe operatorët, koordinatorët dhe mishin që kanë mirëpritur në shtëpinë e tyre dhe konsumojmë të gjithë bashkë dhe unë qetësoj nuk dalim me 40 kg plus këtë program. Kemi që bëhet shpesh, o ju buani shumë, ju buani shumë. Unë jam kurioz të provoj pak qumështorin. Qumështorin, e cila e përgatitet pak më parë. Do të marr vetëm një lukë për ta provuar, si jam realisht shumë kurioz. Dhe vinte ajo aroma aq e mirë edhe në kuzhinë në momentin që po piqej. Dhe tani mezi po pres qetësor. Ne vino aty provo. Do provoj. Unë provoj. Qetësori mori gjithë fazanin për vete. E cila do të jemi te pjesa e mishave. Kemi edhe zogun me jufa. Shumë të mirë. Provoj pak më vonë. Ju bëf mirë. Tani, dhe që do bëjmë në një qetësor, do bëjmë një gëzuar dhe do përveshim më ngët. Dhe do janë zirën fundin këse tavoline. Faleminderit shumë që në ndoj që dhe të sot. Ne do të shemi javën ashme, ju bëf të mirë. Ju bëf të mirë. Faleminderit. Vetëm ajo që më mungon ishte një burr. Turp të vi. E kam shumë seriozisht. E kam shumë seriozisht. Dhe bëj të dyja. Mirë se keni ardhur në këtë hapësirë të sa bukur në këtë hapësirë të së diellos në mos i bjerë me top. Ku edhe sot, edhe për këtë diel, do të vim të kju me një personazh ndryshe që rrëfehet në 360 gradë. Jo vetëm skandalet, por dhe detaje nga jeta e të ftuarve tanë që nuk i kishit ditur. Por, fillimisht përpara se t'ju prezantoj të ftuarin e kësaj të diele në mos i bjerë me top, dua të bëj një falënderim special për Cardin Show, sepse dita nuk mund të nisë nëse nuk e veshur këpucët e dura, si që janë këto që ju po e shihni tani në plan, që unë i ka marrë të Cardin Shoes. Larmishmëri modelesh për meshkë dhe femra, modele unike, komode, klasike, moderne dhe sportive. Në dyqanet tona do të gjeni kombinimin perfekt të stilit, komfortit dhe cilësisë së lëkurës, por gjithmonë me çmimet fantastike. Erni dhe vizitoni Cardin Shoes në adresën numër 1 në Cardin Shoes 1, pra rruga Abdyl Frashëri 100 metra nga sheshi Wilson, dhe adresa numër 2, pra dyqani i dytë ndodhet tek Sami Frashëri në rrugën Sami Frashëri për balë drejtorisë të policisë Tiranë. Është shumë let e aksesueshme. Më thonë që kemi dhe këpuc për të gjithë quna dhe goca që janë e regji nga Cardin Shoes. Faleminderit. Tani, vajza që kemi sot të ftuar në program është një nga më të lezetshmet. Në fakt të gjithë janë të lezetshme, por që ka pasur ndonjëherë për puthen, për theksin, për stilin, për pamjen dhe për transparencën e saj për të thënë gjëra troç. Ka bërë shumë bujë në programin për puthen i cili transmetohet çdo ditë nga Hëna e Premte në Top Channel. Unë po e ftoj pa humbur shumë kohë sepse kemi shumë gjëra për të sqaruar, zonja dhe zotrinj Roela Meka. Roela. Përshëndetje. Mirë se vjen në mos i bjerë me top. Mua, ja bëjmë kështu sikur si më takuar. Jam bërë bukur unë sot? Shumë i mirë. Faleminderit, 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 faleminderit. Në fakt ndodh që moderatorët komplimentojnë të ftuarit, po çon si ka kjo. Mirë, s'ka problem. Se bëjmë shaka. Je bërë si një dritë sot. Faleminderit. Dhe do të njohim një Roel pak sa jashtë përputhen, por dhe duke sqaruar shumë gjëra nga përputhen, i cili është një program që gjithmonë gjallë kuriozitet dhe aty ndodhin shumë gjëra. Shumë. Si jeti një herë, si ka qenë gjithë kjo periudhë për ty? Ka qenë diçka shumë e bukur për mua, është një sfidë, por mbi të gjitha është kënaqësi që jam këtu në Shqipëri. Relas, si e ke gjetur ti vetën në përputhe, në një program ku njerëzit njihen, në televizion, ndryshe nga përditshmëria. Më thuaj pak, si ka qenë gjithë ky rrugtimi ju deri tani në përputhen? Sa kohë bën një herë? Jam bër 2 muaj e gjys. Gati 3 muaj, okay. 3 muaj, po. Më thuaj pak, si e gjendur ti aty?
Do me thënë, në jetën e përditshme, dating është pak vështirë dhe të bësh dating me shumë dje në një kohë, nuk dodhë me mua të pak të njëtë reale, kështu që aty po shfrytëzoj pak të rastin që po dalë me qunat ndryshëm. Jam vetë vetja, më kam bërë disa herë të dalë nga vetja, por jam chill, jam vetë vetja në fund të ditës aty. Unë adhëroj këtë theksin të në Amerikanë, po të flasim pak më vonë për Amerikën. Ose më sakë tani, përshëmë ti ndihesh më mirë kur je në Shqipëria, po kur je në Amerikë? Pëtje e bukur kjo. Do thoja, kam gjetur veten në të dyja kontinentet. Aha. Kështu që s'mund ta kthem njëra më mirë, njëra më një keqë, kupton? Okej. Po kush është diferenca, Roela? Sepse ti patjetër ke pasur raporte dhe date në Amerikë, atje ku dhe jeton, mes meshkujve Amerikanë dhe atyre Shqiptarë, besoj do t'jetë e madhe. Është shumë e madhe, pikërisht pëse unë kam ardhur në përputhen, është meshkut Amerikanë ose me kulturën e Amerikës aty nuk të marrin seriozisht. Vërtet? Ja. Pse? Ka humbur sensi i dashuri, sensi të luftosh për një femër, dhe unë mendoj se Shqipëria ka pak të, me personet dur, duat të them. Se dhe këtu është paka shumë si Amerika, mund të themi. Në më thënë, ti thua që në Shqipëri ende vazhdo në luftot për një femër, ndërsa në Amerika është e kundër ta. Roela, ti sa vjeç e je? 29. Pse ti në këtë mosh more vendimin për të bërë pjesë e përputhen? Lindë pyetja. Sepse kam arritur shumë gjëra në jetën time, si dhe shkollën, si anën e suksesit, e punës, dhe vetëm gjë që më mungon ishte një burr, kështu që shpresoj ta gjej në përputhen. Kush ka qenë ai që të ka lënë mbresa? Se dhe buqi mashkull të rrëheqës është, nga cmues, provokativ, interesant. Buqi po, do thaja. Okej. Buqi, kemi një mentalitet shumë të afërt me një tjetërin, do shta sepse jemi rritur jashtë. Okej. Dhe mirë kuptojemi mirë. Ke pasur ti në një gjë që ke folur më shumë e buqin, ke takuar buqin pa e ditur produksioni? Apo nuk e shkuar dhe aty? Jo, nuk kam shkuar dhe aty me buqin. Roela, një takim i yti me Vedatin në Shkupi të rasnetuar në përputhen, ngjalli shumë debat në studio për shkak se nuk të mirëpriti mirë, më pas ti vendose ti ktheje dhuratën që të bëri nëna e Vedatit në studio. Pse u zhgënjeve kaq shumë nga ky takim në Shkup, në mos gaboj? Në Shkup, po. Me Vedatin. Sepse Vedati ka qenë tip që thot lufto për mua dhe unë kam bërë ato me gjestet e mia. Gjestimi i madh ishte që të shkoja në Shkup, u zhgënjeva se nuk më ka mirë pritur, s'mund ta them fjalën mirë pritur fare, është sill shumë ashpër, ka ngjelur me atë kone 1150 jetës, me mentalitetin që gratë nuk mund të jenë në një vend me burrat, dhe në këtë sens ai më bllokovi fare mirë pritjen time, sepse unë futa në punën e tij ku ishte vetëm burra aty brenda. Nuk e tregua gentil Vedati, po thua. Fare. Një tjetër moment shumë interesant që unë kam parë si highlights, po përshia dhe mamin që po e shitën në shtëpi, ka qënë akuza ish konkurentes Alba, live në program, akuzë, nuk mund të theme akuzë, nuk është shkrim të esh as gay, as biseksuale, po në thonjë zë akuza që ajo tha për ty që ti je biseksuale. Si e përjetove ti atë deklaratë Albës të hedhur live në program, dhe si e përjetoj mami jotë po ashtu, sepse e cila u përmond nga Alba? Po, Alba e ka thëna të laf, sepse e pa në ato momente që Vedatin e kishte humbur. Dhe ja mora unë Vedatin me pak fjalë, dhe nuk din të ku të bazohesh e tjetër, përvec se të multe mua në atë loj mënyre. Nuk është ullje në që se një person është biseksuale, po hetera, po homo në jetën e tyre fare, por mënyra se si e tha e di mami jotë, aty jam prekur më shumë se sa fjala biseksuale, se unë e di që si jam. E ti isha madje Alba do ishte personi fundit që do ishte në preferencat e mia, por mami e ka përjetuar shumë keq. Vërtet? E kam shumë të ndjesh me mamin, i përjeton gjërat emotionally shumë, dhe që ti bëjmë Albës që e këputi atë lafë, e këptanë. Kërë thua përjetoj keq si, nëse mund të flasim? Mami ka shumë qeftë më shkruaj mesazhe mua dhe romane dua t'i them dhe më thot se sa është shqetësuar, do të thënë nuk ka fitur natën, është i përjeton shumë keq gjërat. Sidomos që jam është në largësi nga mua, unë okay e përballoj. Ti ke pasur ndonjëherë eksperiencë me femrat? Kurr.
Okej, okay. Çfarë të tha Alba ty pas e deklarate kur mbaruan xhirimet korridoreve të topit, të kërkojnë ndjesa, bëri një mea culpa? Kam dal nga ajo puntat dhe as e kam hedhur syt. Kur më? Na. Kush është mendimi jot sot i sinqert për album? Nuk ekziston për mua. Përshkruaj me një epitet. Nuk ekziston për mua. Mendos një epitet. Femër që s'di çfarë të bëj tani dhe ka ngelur pa gjë. Nëse ti do të futesh në Big Brother këtë edicion me meshkujt e pakët që kanë ngelur aty, se kanë ngelur shumë pak, me kë mendon ti që mund të krijojë diçka apo të flirtoje? Me Romeon të thoja? Oh. Po. Të pëlqen? Më pëlqen. Vetëm fiziku apo? Nga pa me fizike do them, se kështu nga mendimet apo burrërinë që ka, po që do... kërkoj unë tek i mashku, s'besoj se e ka. Nuk e ka Romeo burrërinë thua? Ja. Se? Duket shumë sikur s'ka parë femër me sy aty brenda. Kupton? Kthehem tek ajo që duhet luftosh pak për femër. Por ama fizikisht të pëlqen. Fizikisht është i mirë. Po do krijonte problem nëse ti do futesh në këtë pikë të lojës që ai ka pasur diçka me Heidin, ti do tentoje, do e kishe problem? Jo, nuk do e kisha. Do e përballoja pak më mirë Romeon se Heidi. Okej. Okay. Mirë, ne ndërkohë tani do të bëjmë një gjë që nuk e kemi bërë ndonjëherë në program, do të marrim në telefon Dental Med Austria, sepse unë kam shumë të nevojshme për të lënë një orar konsulte në numrin 069 600 60 30, siç e shihni në ledullin e studios, kështu që le të kontaktojmë Dental Med Austria, që gjë të cilën mund ta bëni dhe ju në shtëpi për të lënë orarin për konsultën tuaj. Dental Med Austria, përshëndetje, unë jam Ronaldo Sharka nga EDL në Top Channel. Mm-hmm, mirë, faleminderit. Dëgjoj, unë jam duke bërë xhirimet, por do doja të lutem ditën e nesërme, me që është e hënë, tash herë të dielën sot, të më linit një orar kur e keni ju të mundur konsulte për shëndetin tim oral. Po, patjetër, në orën 11:30 mundeni? Po, patjetër, mundem. Okej, në rregull. Jeni shumë të mirë, faleminderit. Faleminderit, përbashkët. Ti krym të këtë punë, Rojla, jemi që jemi në studio. Është e vështirë të bashkëpunosh me Olsen? Nuk është e vështirë, Olsa ka një karakter shumë të fortë. Unë e shofë si role model në këtë industry që është televizive. Okay. Dhe... Por dhe nga ana tjetër, posë është pak e vështirë të punosh me atë, nuk e bën një program super si që ka bërë. Pa tjetër. Kështu që është okay, për po mua. Megi Pojani, kështu si është marrëdhënia në backstage? Megi është si shpirt, s'mund ta shaj dot. Krem karamel. Krem karamel. Okej. Okay. Ke treguar një histori e cila ka tronditur shikuesit e përputhen këtë tronditur. Them tronditur, ka kuriozuar dhe ka tërhequr, e cila lidhet me babain tënd. Ti, 29 vjeçe, nuk e kishe takuar kurrë babain tënd, që prej kur ke lindur, sepse me sa dim prindet tu janë divorcuar kur ti ke qenë një apo dy muajshe. Po. Si është Roela të takosh dikë pas 29 vitesh që nuk ja di as identitetin, as fytyrën dhe të thotë që jam babai jot? Më thuaj pak, ti ishe në dieni kush ishte personi jot apo babai jot apo zbulove aty? Në pamje nuk e kam parë asnjëherë. Po e dija si ekzistenci e emër. Po e dija. Të ftoj ai për të takuar? Po. Po. Ka qenë shkak motra dhe vllai im për atë takimin, dhe më shumë kam shtetur vllai, se ishte në Greqi në ato momente me mua. Ka qenë një ndjesi që nuk e përshkruaj dot, e kupton? Thash vetes do jesh Roela e fort, dhe aty e mësova dhe për veten time se sa e fort isha, se ke të drejtë që thesi është të takosh i person, ka 29 vjeç, nuk e di kush është. Është baba i me DNA, me gjak, por kaq kam betur. Dhe nuk është se më dha ndjesi dashuria, po ndjesi o zot me zjeprisja në këtë moment. Thjesht e kam përballuar. Pavarësisht që ajo u mundua, besoj. Po, por duhet ta kuptosh, janë gjëra të ftohta në momentin e parë. Është si të them mund të shkemi jam Roela. E kupton? Po, jam Roela motra jote. Jam Roela, po, motra jote dhe vajza jote në ato momente. Dhe ishte vështirë shumë. Shumë vështirë. Për të ndryshuar komplet atmosferë, tashmë do doja të merrje celularin tënd në të djathtën tënde. Okay. Besoj numrin e Vedatit e ke? Po. Okej. Okay. Do të marrësh live në program Vedatin e përputhen dhe okay, do t'i bësh një prank.
Situata është e tillë. Ti do i thuash vetdatit që ish nusja jote bashkë me vajzën kanë ardhur në Tiranë poshtë shtëpisë time dhe po më kërcënojnë mua me jetë për shkak se un kam dalë me ty apo jemi zënë bashkë në program. Okay. Dhe un thë ty do dhe familjarisht do t'ju denoncoj në polici, por përpara do t'ju denoncoj dhe më pas do të largohem në Amerikë dhe do të largohem nga programi. E shkon Zilja? Alo. Jo. Shu e hap telefonin ti kur të bje një person? Qudi me më thirën? Shumë qudi e madhe dhe qëfar pëndodhë sot me mua? Se e shkën dhe uven? Po, nuk e dio me qëfar të drejte vjen ish gruaja jote me vajzën tënde të shpia ime të më kërcënoj mua më zdalme me ty. Ish gruaja ime? Ish gruaja jote, po. Nga bimi, më s'ka orë diko shqeter, se është gëjme në këbankit. E ka bërë. Vetë. E ka bërë. Ma tje mos e kemë shuar ti ta bëja, jo? S'kam shkem së, jo në... Se i bje nuk e ka pas ke ish grua, tje mos e kemë akoma grua. Pa tje janë për jo tje për me zbulu. Jo, unë s'ka, unë kam shumë gjërat e tjera për të bërë njetën ti me se të zbuloj unë. E kupton? Me këtë që më ka ndodhur, se ajo ka bërë shumë presion të madh, unë ty do të denoncoj në polici. E madje nuk e për të shkelur, nuk e për të shkelur kur. Haroje të shkelësh kur Amerikë, nëse kishe ëndër të vijë ndonjë ditë Amerikë. Haroje. Dhe do të denoncoj shumë keq. E vetëm ja vend ku ti do rish Maqedoninë në katunën tënde, s'ke për të dalë as kusht. A të diçka të fol, mos kam bën diçka. Ti më dësh të rast personin që ka sitën. E ke bër. Po ti po paraqitoj mua kam çikon tira, çka të folën. Un nesër kam parë biletën do ik Amerikë, se nuk merra as me ty, as me gratë tuaj që keti në jetën tënde. Le gratë mia rahat ose diçka më mos u dall. Le ti rahat, ato po më ngacmojnë mua. E po çka ke jep ti ngacmojnë ti? A ka mund diçka të ne fajton? Ke shumë fajti. Kur njëtë kjo nuk e banë. Ti ke të gjitha fajtë, datë, dhe të falenderoj shumë që unë kam ardhur për përputhen këtu dhe më bërej që ti ik nesër. Shumë falemderi. Po, ti e ki bëndo shta vetë punën që me ik nesër, se realiteti shka është, ose ti shka, ose ti shka ki planifikua jashtë, dhe ajote, veç pasë më banë, më telefon këtu ne me më thonë, ishbë ajote me thmiku e ti shka. Më së talë, me mund që shtu në palidhe, më të më konti kështë qeter, okej, ishbë ajme kur nuk e banë këtë gjësë. Po e ka bërë, ore? E ka bërë, ore, e ka bërë. E di çfarë ti turp të vi, edhe madje nuk e di si të rashën telefon, turp të vi që i bën këto gjëra ti. Se ti po e tregon fytyrën tënde të vërtetë. Turp të vi. E kam shumë seriozisht. E kam shumë seriozisht. Edhe ekip prej biletën për me ikë në aeroport, mos duhet më të çuntet në aeroport. Jo, jo, nuk kam nevojë të më çosh ti mua, mos kimë ra, kam plot kusht të më çoj në aeroport mua. Jo, ndoshta ki. Nuk më çojnë mua meshkujt ordinier në aeroport, mos kimë ra. Ordiner, po prap mu po mbën telefon, veç që këtë gjë që e thave dhe që të kërzime që përme banë mua. Rejla, dy gjo, nuk do e themi dërë në fund të programit, mos shonë do një voice në një gjo. Le të vuaj dhe pak a i, si që ke vuaj tërti kurike në shkup. Gja, me një që kam bërë dhe më sot. Super aktore, do e thënë, super aktore. Dhe tashmë kemi një pyetësor të shpejt për Roelën, nuk i kemi vendosur një titull, dhe pyetësori shpejt pra, në kuptojnë që përgjigjet do t'jen flesh të shpejta. Okay. Roela, kur ke kryer marrëdhënie intime për herë të parë? 18 vjeç. Roela, konkurentja më falso në përputhen, vajza më falso. Nga ato aktualet. Nga ato aktualet? Po, nëzito. Claudia. Roela, mashkulli më falso në përputhen? Vedati. Roela, opinionisti më pak i drejt në përputhen? Aulona. Roela, më mirë një pisë në mes të natës apo një kos frutash? Kos frutash. Roela, futesh kundravajtje, pavarësisht që e di që është kundravajtje? E kam bërë. Roela, me kë këngëtar të famshëm do doje të bëj një film erotik? Kjo së është shpejtër, dhe. Të duhet kohë për ta menduar. Duhet kohë për ta menduar. Po thuaj Vaskë Curri ku dion? Me Kapitalin. Kapitali ti, më pëlqen përgjigja jote. Roela, më mirë një burr i pasur apo një burr i varfër? I varfër. Roela, më mirë një darkë me ramën apo një darkë me Berishën? Me ramën. Roela, më mirë pushimin në dërmi apo pushimin në Las Vegas? Dërmi. Më mirë një çun Londre apo një çun nga Fakulteti i Mjekësisë?
fakulteti mjekësis. Vërtet? Pa. Beto? Për kokë të mamit. Okej. Okay. Rojela, pse çka kemë çonë të Londrës ti? S'kam gjë, po s'jam për mua. Okej. Okay. Rojela, më mirë një çunë me muskuj apo një çunë me bark? Me bark. Rojela, më mirë palestër apo xhiro me makinë? Palestër. Më mirë një polic për një natë apo një avokat për shumë gjatë? Avokat për shumë gjatë. Më mirë të lumbi në shërbet apo të lumbi në tepsi? Nuk e di. Këto me këto s'kuptoj unë. Asun si kuptoj me këtë shërbet, këtë shërbet po them. Më mirë Noizin për një natë apo Spartak ngjelen për më gjatë? Noizin për një natë. Më mirë një burr të pasur plak që shumë shpejt të ndërroi jetën ti marrësh pasurinë apo një burr që nuk ka as makinë? Burri që s'ka makinë. Më mirë një burr në përputhje nga ato që gjenden apo të martohesh me legjendën? Të martoj me legjendën. Okej, okay, dhe tashmë përpara se të kalojmë tek rubrika kaq shumë e komentuar dhe e dashur nga ju, që është ajo me grisjen copa të fotove, mos harroni që produktet më të shijshme janë nga produktet tona prej vitit 1992. E ritheksoj këtë shpesh në program sepse absolutisht pa diskutim, jetgjasia në treg tregon besueshmëri te klientët, çfarë nën kupton produktin e mirë për familjarët tuaj, për gjyshërit tuaj, për fëmijët tuaj apo edhe për vetë ju, siç shumica e shqiptarëve zgjedhin për vitesh tashmë produktet tona për tryezat familjare. Të lutem më bëj pak vend mua sepse do të vite këty dhe të të shpjegoj rubrikën nëse nuk e ke parë këtë emision, dyshoj, por sa të reguloj pak skaletën. Kemi disa foto, Rojela, që ndërlidhen me ty në Google. Okay. Kur kërkon Rojela, dalin këto foto personazhesh. Nga t'ja nisim, dua t'ja nis me Enisën, pjesë e këti edicionit të përputhen. Ti, ose do t'a grisësh foton, çfarë nënkupton raportin tuaj ose natin tuaj, ose do t'a puthësh foton, ose do t'a shkelësh me këmbë, ose thjesht e ignoron. Kjo është e gjithja jotja. E puthe. E puthe. Vedati, me të cilin sa po fone në telefon që do jetë në tension, besoj urdhëroj dashur. Mos e mbaro fjalin. Do i bëjtë dyja. Okej, okay, një nga femrat më seksi dhe më lozënjare që ka pasur në një herë për puthen, Gabriela. Gabriela do e puthe shumë e mirë. Si dritësh. Këtë guzoje grise po të mbajti, Olsa Muhameti. Ja. Sa gris dot. Këtu mund të guzosh, themun, Neda Balluku. Qëfar që në pësënë dhe njërë? Grise pu dhe njëroj e shkele me këmbë. Po e shkele me këmbë. Seriozisht? Pa. Nuk më mbështet, më thotë s'kam vlera dhe ti di vlerat e mija, Neda. Okej, okay. Aulona Musta, gjithashtu pjesë e opinion bërzve në përputhen. Po japi putja se shbërja bukur. Po pra, si dritë shbërë. Qfarë që ndrimi stoik? Buqi pra. Buqin, okej. Okay. Buqin da e puth. Okej, okay, nuk e dip se nangeli në fund kjo. A, ba, ba. Alba, ish konkurente, le ta themi e përputhen. Okej. Okay. Sa më përqen kjo momenti, unë t'isht rri dhe shof gjithë procesin e grisjes së fotove. Interesante, të lutëm shetë njërat, ka marrë më Vedatin telefon? Të ka shkuetur, të ka quar vojse? Fare. Jo, i pa shqetsuar. Ose ka kapur frika, ose nuk e di. Fare, s'ka marrë. Oke, okay, Rojela, që mi bashkë në mes të skenës me foto të grisura dhe foto që i shkele me këngë, mund t'i lësh aty, nuk ka asnjë okay, problem, okay, okay. Sepse duke të falenderuar shumë që ishte sot në program, ishte një kënaqësi që të njohem për te përputhen dhe ishte kaq reale. Kështu që po ti nga doli e kishe backstage. Ai kishe backstage me zikave të shumë i gëzuar këtë moment. Keni Roelën, si e ka emrin? Hajde të bukurosh. Hajde bukurosh, bëjmë bashkë mbylljen e të diellës. Nuk ma varë fare. Ndërkohë që qetësohet të qeni, ne kalojmë në publicitet e diell vazhdon. Z
Zonja Zotri, ja ku takojmi në trotuar, një trotuar zjarë. Ronaldo sot ka ardhë me mund në kokë, sepse ka bërë një spostim para prak. Autoren e mparshme të trotuarit e ka ngritur në Zgabelo, që është Dea Vieri me Duartrukit e Presit. Qa pëndodh midis ju të dyve? Unë nuk flasë, Manush, letë flasë i Dea. Dea, qa pëndodh midis ju të dyve? Unë jam shumë e knaqur që Ronaldo ka bërë një pun kaq të shkëlqyer. Unë ja lash amanet autorsin e trotuarit para se të hyja dhe dua thjesht ta përgëzoj, pastaj këto të tjera do i zgjidhi midis nesh në radhë të parë, pastaj do i bëjm publike. Atëre, qa emri do i vije divani të famshëm, divani më i famshëm Shqipëri? Meri Sheu, Gazu i Kashi dhe autori jo. Qa e mëri vë? Kjo është divani më i bukur në botë, ka që kam. Jemi. Kush është afër nesh, se do mos afër me, bëhet autor, kjo autor. Produce. Produce. Oligark. Meri më shkatrove. Tani, kush ka zgjuar si që të më shpjegoj mu çdo të thot kjo divan? Anajdi, Elios Celuliti dhe Sara Gjoka. Më gjeni pikat e përbashta dhe unë jap dorëçën direkt. Nuk e di. Ne s'kemi atë celulit, kështu që kemi anticelulitin, këto në rregull. Asë në pikë të përbashkët. Po. Po në fakt në betë divani jo, që ilëtërësia. Me femra me, me da najdi meret me... Me këshu, me influencer, unë merë me anticelulit, kështu që po ti qaj po ti femrave, miraj, po ti? Unë pak një torifikaj. Elios Celuliti, dashur miq, dhe sot ka ardhur organizuar se ka sjell anën, bashkëpunëtorin e tij, bashkë me modelen, dhe gjatë gjithë kohës ju do shihni se si demonstrohet. Lino Drenazh si është? Lino Drenazh dhe Drenazh. Dhe Drenazh. Çfarë ndodh me këtë? Çfarë bën kjo? Tonifikon deri në thellësi deri në 80%. Tani ideja është kjo, merrin e ke marrë në dorë ndonjëherë? Vetëm më ka buzëqeshur direkt sa janë futur. Vetëm i ka buzëqeshur. Atëre, çfarë do ndodhi me merrin sa ditë dhe sa seanca i parashikon? Sa seanca i parashikon? 60 seanca. 60 seanca. 60 ova. Kemi divanin tjetër. Manush, imagino në gurë qunat e Londrës do vinë dërmi vetëm për Merin. Qunat e Londrës? Ata kanë arë që tani për Merin, mos bide Spanjë. Ata kanë arë. Divani i Atalantës, dashur miq, dhe qënë që se në avion rrave për ma. Falje, kresi. Edhe jemë një disë dy qunave tonë. Po divani jonë besoj që mund që divani i trurit. Kemi profesorin, kemi Bledin dhe unë arkitektën. Nëse po kërkoni për sinonime dhe me modesti, dhe më kanë. Arkitekte, e qa dhe arkitekte? Unë jam kërësisht interior designer, po shkollë nga marrë dhe mbaruar për construction, dhe së fund mi autorë moderatore në Top Channel. Po, Bledmanes, që ajtë të Bledmanes? Truri? Se fut ato ke gjëja trurit? Bledmanes është koka, truri është profesori, Bledmanes është koka. Ja, shite, rria i të tani, po falë. Fotinia të më shpjegoj divanin e vetë se qa logike dhe filozofie ka kur është ngritë. Nuk po nisemi me një filozofi ose logjik. Jemi të gatshëm. Fotini dritë më roj. Ne jemi si divani. Fotinia Manush shoqëron sot nga high tech dhe mbledhje. Nga Xhani Demika, i cili e një mirë showbizin, ka dhe raporte me ta, do ta flasim. Pak edhe për raportet që kanë banorët brenda, si dhe unë do e prezantoj siç e thua ti, inteligjenca artificiale Tomi Kallanxhi. Mirë se vjen program sot në Ideal. Atëre, të pa diturat nga ana jonë të Dea Vierit, më thuaj vetëm dy shpejt e shpejt. Ava, i ka. Pa diturat në fakt asun si di. E shikon, aq sekrete jam, të pa diturat e mja si di njëri. Të pa diturat e Atalantës, dua tret pa diturat. Shiko, ideja që mua më lidh më shumë puna me artistë në këngëtarë, shku që me të dyja vajzat më ka lidhë kur puna. Vetëm që një njofë si figura. Shpëtuam, pa thash, unë si di që njëri për mua. Që janë shumë bukur. Abuzojnë alkoolin këto dy apo jo? Më duket se dhe abuzon me alkoolin. Si? Duket se ato që abuzon me alkoolin. Tani do të dish një surprizë. Unë abuzoj me alkoolin, jo. Nuk pi fare alkool. Ja, e di, nuk pi fare alkool. Atë sekret për Dea do thotë jo, me gazin. Jo, atë Dea është tipi që e shijon jetën bukur, vaskat, vendafila. Nuk po thua, nuk e kisha fjalën më shumë se gjë keqe. Jo, nuk është gjë keqe, por nuk e përdor. Ai është një ekonomist fantastike, kush ka kompani fundit. Po ne do të flasim për një avion. As, diçka që për Dea. Lajmi fundit për Dea, Dea ky dhe vetëm ky. Dea pas kanë sport. Është hermetike. Me lidhje me shokun e bardhit. Me Me kë? Më falni. Kaq për momentin. Asu nuk e di atë. Do të lajmë sa doni. Po s'flas dot më shumë. Po je posh me shokun e bardhit, keq e ka mua vetë. Keq e ka Manush. Tani ma vriu bardhi. Se bardhi la me çunin. Po se në rrethim e bardhit Manush ka vetëm teori konspirative. Atëherë, dytë gjë që zgjidhni për Atalantën dhe dy për Sara Gjokën shpejt. Për Sara
Sara Gjoka, po. Për Sara, më shumë, është një vajzë shumë e chilter, por gjithmonë, pavarësisht se ju e njihni si figurë kështu, po unë e njoh si figurë që është qeflihet e natës. Kjo është një gjë për shembull që nuk e dinim të ne. Po ja, çfarë është qeflihet e natës na këtu? Tani një versionin tim të vjetër, se i kam lënë këto gjëra. Ne na kanë thënë që lexon natën. Jo, ajo është në bibliotekë natën, kjo është informacion. Unë vetëm libra lexoj ta. Po, po, fakt edhe na ti ku punojmë libra. Të gjithë manush lexojnë libra, e ke vënë? Tema trotuarit për sot. Futemi aty manush ku të gjithë sot kanë sy e veshët për të dëgjuar tema. Jo, që të sau. Futemi aty ku sy e vesh, të që nuk do shkojmë të ka temat e rënda, po sot manush ne jemi pak këtu si një shtëpi paralele Big Brother, të jemi 12 të ftuar bashkë me ty 13, dhe do të kemi dy tema, zi dhe ti manush, se me çfarë do të anisin. Tema e parë i përket Romeo Vesha, i cili duket që ka gjithë shtëpin kundër. Historia ka treguar që kush e ka shtëpin kundër nuk rezulton keq. A kemi të bëjmë të me një rast të ngjashëm, dhe si do shkoj e suria, Gazi ka thënë diçka për këtë në prem për të flasim. Ndërsa tema e dytë, rim ke tema parë dhe e prezantojmë pjesën tjetër. Pastaj rim ke filozofia, ta kapi çika na filozofike, çfarë do thot kur i ke gjithë kundra? Patjetër. Profesor, çfarë do thot kur i ke gjithë kundra? Po, do rritet vlera apo populli ka një shprehje që thot pema që ka kokra sa i gjuhet. Po. Kështu që fakti që janë të gjithë kundër, mendoj që e shohin si kundërshtar. Dhe është një nga ata që mund të pretendojë që të fitojë. Dhe edhe publiku t'i bën mirë kjo, që ta mbroj atë. Pra nga një anë mbron publiku se e shikon të persekutuar nga gjithë tjerët, pastaj shqiptarët kanë një të mirë që e ke vënë se më thonë sa, jo në kuptimin e keq fjalës së thras. Lypseva rrugës u japi gjithmonë lek. Pra, nëse të shohin pozitë keqe, shqiptarët të ndihmojnë. Atëherë nëse të gjithë sulmojnë, atëherë të gjithë teleshikuesit janë me atë. Pse? Për ta ndihmuar kundër gjithë të tjerëve që sulmojnë. Letmanin e pan në pozitë më të poshtë nga gjitha, prap duke ndihmonin shqiptarët. Pse e donë këtë? Se se ka qenë pjesë e të diellës ai prandaj. Po ti jo. Po nuk e zgjib sa nuk e zgjib. Ne impreson me sigurim Big Brother, te pjesë të diellës. Trimi mirë me shok shumë shpreha e tjetër dhe shpeshherë profesor Faktori nuk duhet marr aq shumë bazë sepse në kohën në një kohë të caktuar njerëzit kanë thënë shprehje të caktuara, por që vjen koha që u ikën koha. Gjithsesi, ajo shtëpi, fakti që the ti nuk e ka ikur koha. Ajo shtëpi edhe i ka ikur. Ajo shtëpi nuk është se po tregon lojtar shumë të fortë. Aty ka një grumbullim lojtarë, të cilëve u mungon identiteti i tyre. Gjithsesi, Romeo mund tjetë vetëm, po është vetëm në mesin e rrugës. Unë kam dështyre bledi që Romeo në që kur e kam marrë veshë do futet pjesë e Big Brother, e kam pasi lojtarë të fort që kur është marrë veshë, ose që kur kam përtuar. Zhurma ka qënë për lojtarë, po produkti... Por që... A i mi po luan në bast edhe të ato gjera që si e situata dhe për njërës, dhe? Dë gjoni që në Tomi për Romeo, shive qik, shive qik, shive. Tani, Romeo që pas ndarjes nga Heidi ka fillu trending të kjo është gjera pozitive, por kemi përplasur Heidin me Romeon. Dhe? Ku kërkohen më shumë të dy dhe kush fiton? Atëre? Atëre, ta kthej nga kamera. Kthej nga kamera dhe në shpjegon ndërko. Ta ledzojmë. Po. E kuqa është Heidi, e bluja, më ngjyra blu është Romeo. Romeo fiton vetëm në fjerë dhe në Gjirokastër. Dhe pjeset e tjera në Gjirokastër është 100% për Romeon. Po. Në fjerë është 54 me 26 për Romeon. Po. Tirana është 48 me 52 për Heidin. Po. Elbasani është 48 pra me 52 për Heidin. Vlora është 53 me 27 për Heidin. Edhe në Vlorë. Lezhë është 96 me 4 për Heidin. Jo. Korça 96 me 4. Shkodra është 97 me 3 për Heidin. Dhe Durrës ishin 100% Heidi. Po, mirë, Vlora e një Romeo, tani do të njohë i shoqin e Romeos, Heidi, është normale. Më falni, Tirana është mbushur me shumë të ardhur dhe besoj që të gjithë të ardhurit... Lusi, Romeo është personaj që një i fetë këtu në Shqipëri dhe kanë informacion, kurse për Heidi nuk ka informacion njëri. Kurse në Prishtin është 59 me 21 për Romeo. Në Prishtin duar Romeo? Po. Ati ku ka qytetërim të konsoliduar, u shikoj që ka një favorizim për Romeo. Nësë arëmë që Romeo është vetëm 28 vjeç, Heidi mori një famë vetëm se i shkoj nga mbrapa Romeos dhe vazhdon të i shkoj nga mbrapa Romeos, asë nuk polos fare dhe këtë da e them sinqerisht, polos më shumë me a e do Romeo apo e mbron në Juli,
dhe Julin tashmë ka krijuar jo lojtar aty, por ka krijuar fansa, dhe gjithë ato që vajtën mbas Julit janë fansa të Julit dhe nuk janë as pak lojtar, dhe mendoj që Juli është një format si Meritoni, por në tone të heshtura, ajo është mënyrën e vet. Por ja, që Baron por një sekond, dhe këto janë bërë fansa, mos harojmë që Romeo, një djaloshar, se ne prisnim shumë nga Romeo, kujtojmë Romeo si kur është 50 vjeç, Romeo 28 vjeç, sa po kuptoj që Heidi më shumë merte nga Romeo diçka nga dashuria e tij, dhe madje unë disa herë kisha parë që Heidi filloi ta pengonte Romeon, sidomos në lojën e pishinës, si thoshte mos u fut brenda në ujë, ishte bërë si mami Romeos, dhe atë rol kishte marrë. Po, edhe përpiqej të ishte mami ose infermieria Romeos. Atëherë mendoj që Romeo është një vërtet nuk ka dhënë atë gradën maksimale të tërheqjes, është dhe mos u gënjeni nga Heidi. Heidi është, siç e ka thënë Roza, unë jam kundër Rozës, por siç e ka thënë Roza, ka strategjinë të kapi në një mashkull që bie në sy ose kishte emër, jam shumë dakord me këtë. Kështu që populli shqiptar mos të ndikohet nga filozofia e kapjes së një mashkulli nga një femër. Kam mendimin që nga vajzat Heidi është lojtarja më e fortë që ka hyrë me strategji perfekte dhe si lojtarë strategji të kapi një mashkull. Po, pra, strategji është edhe strategji. Kam mendimin se ti mund të diskutosh apo si Heidi ka nuk do të më romantizëm, po duhet me pa. Heidi ka ditë luaj perfekt. Ishte shoqëra atë. Gjithë skemën e vet e ka luajtur si duhet, por do thoya një gjë. Aty ka ndodhur që këta të dy personazhet, Juli dhe Romeo, që dolën si pole, ma lej se kënë të konsumoj. Këta të dy personazhet, unë që në fillim kam evidentuar që shumica e lojtarve, edhe Dea që e di shumë mirë, ishin me inferioritet para këtyre se këta janë domethënë lojtarët e njohur, janë me background jashtë të tjerë. Dhe kur po pse do të merri që ti dhe Heidi jeni të lidhur? Pse do të merri? Po se ishte shoqja e Julit, Heidi merrte energjinë nga Juli. Dhe Gazi ka qenë një nga lojtarët që shkonte mbrapa Julit e mbante Julin në lojë dhe me forcë madje. Disa herë shpesh Juli i thoshte Gazit, "Fol, ndiko, fol se të shikoj që ke rën." Edhe Heidi merrte ca informacione aty. Heidi nuk është lojtar. Gazi. Të tha Romeo, me emrat i kam mirë. Unë nuk jam Romeo, Romeo është sjell shumë mirë me mua. Dhe ju mos prisni nga një djaloshar 28 vjeçar të duaj bumin e madh direkt, dhe Juli ishte aty që i bëri, i ka kthyer të gjithë në fansa, gjithë femrat ka shkuar pas Julit, dhe është një tipik Meritoni në heshtje. Kaq. Okej, kjo është fantazi. Kjo është fantazi e vërtetë. Kur janë gazja ne i ide shpejt bëmi çik aktiv. Kur janë bërë anonimet e para, po? Un konstatoj që të gjithë sa dëgjuan, kur do i bishti Romeos, kur do i bishti Julit, të gjithë u ndan në grupe dhe për një herë unë i thash çfarë bëni? Po luani me menjen para se të hynit në Big, sepse ata kanë lexuar listën dhe para se të hynin në Big kanë pak omë gjëra dhe me atë menjen ata vazhdojnë akoma luajin. Dhe ky është defekti i madh i banorëve se luajnë me inferioritet shumë të madh ndaj këtyre dyve. Ka konflikt interesi, po ka konflikt interesi. Tani pse? Jo, edhe te Meri edhe te. Pse? Jo, nuk ka ndonjë marrë. Sepse vinë me para punës si duhet të një vit dy vite që dati nga loja. Nuk e kanë thjesht. E dyta punës çdo analizë që bëjnë lidhje me lojën e bëjnë duke menduar dhe veten akoma brenda asaj. Jo, nuk e mendojnë fare brenda se jemi jashtë. Unë kam dëgjuar akoma një lojtare, një fal, një grua apo një vajzë që thotë që Heidi është një lojtare mirë. Po çudit. Po nuk është lojtare. Po jo, që është lojtare. Dashuri me Romeo në histori është vajzë e zgjuar, është vajzë e bukur. Ai ka zëra që thonë që Heidi është lojtare. Është lojtare. Argumenti i ka dashuri ka si se është shumë emocionale dhe mendoj se është një nga gjërat më të forta. Po mendoj ta mbaroj Manush, logjikën. Atë mbaron me Heidi pastaj familja. Tani është një lojtare Manush që i ka sy të hapur 24 orë në ditë në shtëpinë e Big Brother. Nuk i shpoton asgjë dhe për asnjë arsye nuk e kujdeset. Ajo e kujdeset. Dashni ishte vetë. Është një lojtare e cila nuk është faktorizuar në lojë kapi këtë apo kapi atë, sepse ka qenë më faktor para se të lidhte. Nuk ka qenë faktor, ka qenë edhe e papëlqyer nga publiku i dashur. Ata kanë kthyer Heidi nga një lojtare që kishte përplasjen, një lojtare që qan gjithkohës, që është në krevat, do nuk është që e kanë favorizuar shumë në
kuptimin e lorë. Ti çfarë do të thënë? Hedi para se të lidhej me Romeon, ishte e papreferuar, pa preferuar fare nga publiku. Ka qenë e papreferuar. Ka qenë në gjashtë me mua. Po një pyetje se me sa duket kampet janë të ndara, Romeo, Hedi, edhe brenda trotuarit, përpara këshillat në sjell, ai dhe vetëm ai. Dihet është në Ozon, që ofertat vazhdojnë si gjithmonë në Ozon Electronics dhe do të gjeni çdo gjë në këtë produkt me 30% zbritje për të gjitha produktet në Ozon Electronics. Oferta është pra deri ditën e sotme, por mund të përfitoni nëse shkoni edhe nesër në Ozon Electronics. Lavatrice Atlantic 7 kg klasa 2+ për vetëm 19.999 lek. Cilësi dhe çmim. Kondicioner TCL 12.000 BTU klas A për vetëm 25.899 lek. Frigorifer Samsung Inverter klasa 2+ për vetëm 49.999 lek. QLED Samsung 55 polësh UHD 4K për vetëm 69.999 lek. E gjeni në Astir tek mbikalimi në tregun elektrik në Xhamlik, pranë tregut të medreses, si dhe online nga çdo cep i Shqipërisë. Dea Vieri po çatonte në fshatin e po blinte se kishte nevojë për lavatriçe. Pjare, lavatriçe re dhe televizor i ri. Atalanta i jep opinionin e saj, ka fol shumë pak për Big Brotherin dhe ka shumë për të thënë. Në fakt ja ftuar shumë emisione Big Brother çuditërisht. Konstatimi im në lidhje paktën me Romeon është ai ishte një djalë tet emotiv dhe ndoshta kjo është pika e tij më e dobët dhe më e fortë që ndoshta mund t'i kthehet në forcë. Emotiviteti pra sensibiliteti që ai ka e bën pak më të prekshëm dhe ndoshta prandaj të tjerët kanë parë tek ai diçka që përgjithsisht ne nuk e shohim në këtë Big Brother, njerëz sensitiv dhe janë njerëz tet të ashpër dhe të gatshëm për të luftuar. Por mendoj që kjo që do t'i kthehet me kohën, unë shoh se ai vazhdimisht edhe nëse ne marrim fjalët e tij më të më thojnë za më të këshia që mund të ketë thënë, nuk varen dhe nuk barazohen kurse si me ato që farë kanë thënë të tjere. Dhe kjo ndoshta në fund, atë një populli tërë do të mund të ashtohin. Je tifoze Hajdit në koti si apo jo? Si? Tifoze me Hajdin, je? Jo, për nga vajzat mua më duket, ajo ka arme vërtet një strategji, është një vajz e zgjuar, është e nënvlerësuar nga shumica e vërtet ajo që tha Anajdi, është e nënvlerësuar nga shumica e vajzave, unë e vlerësoj, për nga ajo ka arme strategji, se cili ka strategjinë vetë, tjetër gjë nëse i shkon apo jo karakterit të tyre. Pare që ajo ka hyrë në shmije Big Brother me strategjin që ka të një djallë. Jo për djallë, jo strategji për të studiuar dhe për të bëshkuar. I ka të gjitha armët, manush, më të forta. Po që arma e së ulit, ajo s'ka bërë një bisnë për të Big Brother. Ajo e shumë e fëtos. Ajo e shumë e fëtos. Ma gjeni bjata të ulit, po pëse ulit? The Big Brother i nuk është vetëm kush debaton më fort dhe kush argumentet më bukë. Po Big Brother, ma gjeni bisnë të hejtë. Tani, Edi është një vajzë. Prandet e saj kanë qenë vetëm me Romeo. Mbesh ta mbaroj vaç. Po jo pra se thua super argumenta lojtarë. A do mbesh ta mbaroj kush ta mbaroj me Romeo? Hedit kanë qenë vetëm me Romeo. Si? Na keni bogë argumenti që është kulti parlamentit Big Brother. Ta përmonda argumentin, sa është prajmet e sajan me të me Romeo. Në loj duhet dish pozicionohesh. Në loj duhet dish mos të mos manipulohesh. Disa nga virtytet që ajo i mbar në loj, nuk i ka asnjë nga këta që është në studio mendoj. Po ti mia është tifoze në Vërinë e Edit, atë është hyrë pse? Fare. Pse tifoze me Edin ti? Si fillim ne dua të komentoj pak për atë javën që Hedi ka qenë e papreferuar, ka qenë situata ku ata të dy fillonin dhe po flisnin dhe mendoj se ka qenë edhe një situatë për t'i dhënë pak hyso Hedit. Po, që vazhdoni dire, që do bëjnë në lojë dhe të marrit të kapi një drejtim. Se është më shumë rëndë. Jo, si është përthemi që nga publiku ishte gjithër si e papeshëruar, ka i do me kapi. është me shumë rëndësi. Nuk mendoj, si jam dakord me Anajdin, mendoj që... Se publiku kishte mendu në kort që i api vot që ta qenë ke Romeo. Po, i api situatat të përbalet vetë me situatat edhe... Mendoj se kjo është dhe lufta midis tyre, do më thënë që njëri tjetëri nuk duan të shtojnë këtë gjë po, që ua përdorin. Po, se ti mendon që kanë manipuluar unë një aty? Në bazë të shikoj, Heidi, shikoj, Heidi është lojtar e ftohtë, edhe nuk ka fare emocione, i shikon gjërat në mënyrë shumë objektive. Në debat të tjera ti je ti, jo skam nerva, nëse ka gjithë se ça do të dorë ose me mua, se po ti, se po ti, ju do ta ketë bir. Ju nuk e bëni në shkollë të manipulojmë. Çfarë do të them? Çfarë do të thësh ti i ftohtë dhe bën lojtare të mirë? Po, shpresoj që jo, ti jepni fare. Po ka ju ka veri me Edi në kohë që te kemi Romeo. Se gjithë shpia kundë Romeo sistema. Romeo duhet të ndaj. Duhet të mbaroj fëtë një. Mbaroj fëtë një. Pa tjetër që në rastin kur një banori ka gjithë shpin kundra,
patjetër është një histori suksesi, po në këtë rastin e Romeos Romeo ka një pjesë të publikut që ka një mospëlqim për shumë arsye kundrejt tij. Fakti që është Fakti që është shumë emocional që dhe i kemë thënë dhe një tjetër në të studio. Së shkejti është emocional, thotë një. Jo, e kemi njërë emocionin si gjë jam me. Dhe të dajti që mund të ketë një riu. Dhe jetë i patik është vlerë. Kjo është aty do të jetë e shenë se kje emocional. Emocioni është gjë jam me bukur në problemi është, problemi është, të gjithë është problemi meri. Kur bëjmë një deal që ne të dy ajtë ndajme dhe qajmë të dy njëri me i kërvat njëri me i tjetë. Romeo e ka kuptuar që Romeo është penges dhe nuk është ajo shoqa e dur në lojën dhe në jetën e ti dhe i dha drejtim Romeo. Ajo tash i shkon nga mrapa se pa Romeo në edhe dy jave ke edin aty. Se s'tja varë më njëri, kaq. Sara, si nga e shtinë këtë deklaratë, Manu, që ta dushë të finalë. Do t'a bajë, unë, që t'ke me të. Do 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 tjerë që gazi do jetë në finale. Pra, Anajt, mos e bëj si parashikues. Shiko, pasi vetë gazi finale. Ja ku e pas, pra, miru me ato. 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 Ai diga do në shisë ka, nuk ishte kuli. Ma se po të shkëputen sa sa. Ju lutem të ti gazi gazi gazi. Dea ju lutem. Doja të dilja. Maroj, shkon fund. Doja të dilja te komenti Merit që tha për një dialog 28 vjeç që sharja më e madhe ti në atë shtëpi ka qenë je i lig ose je qofte, domethënë është ne duhet të jemi krenar. Po nuk e di pse kemi ngritur këtë standard. Po, krenari madje. O, Ronaldo, të lutem tash se nuk dua të bëj dhe unë asnjë. Po pse ti për nuk shano foti? Ti në për ditëshmëri nuk përdor fjalë të pista. Ka dhe një gjë. Nuk i përdor dhe nuk më pëlqen ti askush. Se si përdor ti? Ku ti gjen? Sepse jam një person që më pëlqen ta shikoj botën më të bukur se çfarë është vërtet. Ti je këtu, më mashtroni këtu. Gjithmonë gjithçka. Po ti mashtroni më tonë. Nuk frekuentoj asnjëri që shan në jetën time. Asnjëri. Atëherë Sara veri drejtpunë që si fal. Shkoj që Sara do të vati tjetrin fotin. Jam brez mirë me ju. Kuptoj vetëm këtë gjë. Që Romeo me Julin, Romeo është shumë më i ri, Juli është shumë më i njohur me jetën dhe eksperjenca dhe Juli është shumë më skuq në mënyrën se si i bën femrat për vete, meritoni më i chill, të rhapet, po Juli i bën këmbë gjëra dhe i ka për fanse, jo lojtar. Sara, don ta sjesh këtë lojë? Un për mendimin tim, me sa kam ndjekur, favorizimin e Heidit në publik e shoh mbas lidhjes me Romeon, sepse nuk ka pasur një bujë të madhe. Por ideja është që nëse Heidi nuk do të ishte lidhur me Romeo, do flisnin sot për Heidin. Po, fare. Por fakti që Heidi është ftohtë, mendoj se është një pikë fortë e emocionaliteti që ka marrë tani mbas lidhjes me Romeon, po e disfavorizon në publik, ndërsa për Romeon. Do të thotë se dëgjua me vëmendje inxhinierin, usolli fakte shkencore. Se rreti katror diskuton konspiracionet, juftojmë atje në orën 6:30. Djali u mori me radhë drejtë dhe u tha: Shumica ishte pro Heidit. Po. Kërkoj, shokë kërkojnë, është klikimin, sepse Romeo është më i njohur. Publiku është lodhur me emra të përveçëm që kanë 25 vjet në ekran. Po mirë, ato kemi ne. Po një sekond. Ato kemi ne. Ne i dim edhe kur ka pjetur. Romeo me kësh ndar me kësh bashkuar sepse kemi pasur Julin dhe protestat e opozitës, televizionit e klanit e Shiakut e Topi në çdo program. Heidi është gjahu i njom i freskët. Dhe ai publik që përmendi do të di se kjo vajzë dhe te Big Brother Italia nuk qëndroi, largua. Pra, do kuriozitet. Do pse do të merri? Ne jam vetë Meri. Tani ne kemi një duar. Një duar kokë. Po, edhe sa të thoni, ta të Meri, nuk di gjë me ato private. Shko në situatë në kontroll Elias. Dhe me gjithë ato të thënë diçka që ne ish banuar. Gjithë bën gati pikë ku ke. Pështetja në klikimet në rrjetet sociale nuk përkthehet njësoj në votimet e publikut kur vjen puna. Jo, ajo më thënë për informacion me një vajzë. Ata që mbështesin. Gjiro se jemi në fund të pjesës së parë. Më përpara, më përpara, më përpara. Do të vitë presim Gjiro. Po ti e bën fan juni. Falenderoj Vatalat që i kishim këtu me ne dhe urojmë pjesën e dytë. Se na ka bërë. Me që jemi ditë bombash. Elius bëhet gati, ma e për fundit që ndodhë Ilnisa me meritoni shpejt e shpejt. Ani kemi Ilnisa Agoli, meritoni me Kishi. Atere, dëgjoni. Fillojmë.
hartën. Aha. Bluja është Ilnisa, e kuqja Meritoni. Ilnisa është mazhorancë, domethënë. Po. Shkodër është 94.6 për Ilnisën. Vlora është 63.37 për Ilnisën. Lezhë është 57.43 për Ilnisën. Tirana është 55.45 për Ilnisën. Në Korç thye në Korç 51.49 për Ilnisën. Po. Në Fier fiton Meritoni. Është 47.53 për Meritoni. Elbasan fiton prapë Meritoni. Edhe Durrës prapë Meritoni. A kuptoni çfarë po ndodh apo jo? Elios, çfarë i duke bërë aty? Më trego çfarë ndodh me duart e tua magjike. Drenazhin dhe celulitin. Çfarë është ajo tani? Çfarë është teknika? Kjo është një kup druri po? Që tonifikon anë celulitin deri në thellësi. Atëherë na shpjegon ndërkohë, çfarë i duke bërë? Ky është drenazh, çfarë është kjo gjë? Po, kjo është gjë në një mënyrë të përkryer deri në thellësi. Po. Pastaj vazhdoj me veglën tjetër. Me sa seanca ti e çon? Me 40 seanca. Sa? Me 40. 40. A, këtë duha, këtë zhullu duha. Këtë, këtë. Dhe gjo, do të kërkoj një favor. Pjesën e dytë do vishë tu bashkë modele në studio. Pa tjetër. Ndërkohë vazhdo dhe je për rezultat final. Kërë kam gjire sponsor? Gocën e këshilave. Tani nga që do të pëjnë për bosh. Qa këshilat kemi në fund pjesës parë dhe këshilat vinë nga gjire? Tani, kam një informacion shumë të rëndësishëm për gjithë ju që përdor një syzet apo lentet në përditshmërinë tuaj. Tashmë në përmjet metodës SMILE në Universal Eye Hospital, ju mund të eliminoni syzet një herë e përgjithmonë. Me ndihmën e doktorit të shkencave Nadon Qafa, korrigjimi i shikimit nuk ka qenë kur më i thjeshtë. Ndërhyrja zgjat më pak se 15 minuta dhe nuk ka asnjë rrezikshmëri. Brenda 24 orëve ju do t'i ktheheni përditshmërisë tuaj normale me shikimin e qartë pa nevojën e syzeve apo lenteve. Imagjinoni për vetëm 15 minuta ju do të keni mundësi t'i thoni lam të mirë syzeve një herë e përgjithmonë. Duhet thënë se metoda SMILE i përket teknologjisë më moderne të okulistikës dhe se Universal Eye Hospital është i vetmi spital sysh në Shqipëri dhe rajon që bën të mundur eliminimin e syzeve me këtë metodë. Universal Eye Hospital tashmë gjendet në një adresë të re, tek Sheshi Frederik Chopin pranë Ish Gardës së Republikës. Dhe ju gjithashtu mund të planifikoni konsultën tuaj në numrin e telefonit 069-60-20-011 ose mund të merrni më shumë informacione në faqen e Instagramit UEH@alo. Thuaj mirupafshim, një jetë me syze tek Universal Eye Hospital. Jemi në fund të pjesës parë. Pyetjet janë gjitha për Xhirën. Meritoni apo Romeo? Si Meritoni apo Romeo? Jo, kaq, ti do të thosh një emër. Meritoni apo Romeo? Po, them unë emër. Shpejt kemi kohë. Shpejt kemi kohë. Meritoni se kam nga Kosova. Meritoni. Heidi apo Ilisa? O. Shpejt kemi kohë. Wow. Shpejt gjira. Heidi unë. Heidi Ilisa? Heidi. Ilisa, Ilisa. Shpejt emër se kemi kohë. Por zoti nuk ditë Roza. Po s'është Roza, po. Po do e them Rozën. Ishte gjithçka, pjesë e dytë fut, debati frikshëm në trotuar, gjoni me ne. Bravo gjithë. Ja ku jemi në pjesën e dytë trotuar. Debati më i ri është një dhe vetëm një, Anait versus Ronaldo. Dhe ju premtoj që mbi këtë do ndodhin çuditëra së shpejti. Gjira, këshillat e fundit që na vijnë? E fundit për sot, por jo nga rëndësia, mundësit dhe përfitimet nuk mbarojnë kur me UBABank. Oferta më e re në UBABank është depozita 12 mujore me normat më të larte të fitimit, 3.2% në lek dhe 2.5% në euro. Për pos depozitës 12 mujore, klientët e UBABank mund të përfitojnë nga normat më të larte të fitimit, 3.7% dhe 3.9% të depozitës 18 mujore dhe depozitës booster 2 vjeqare. Zgjidh hapësirën kohore që dëshiron dhe eja pran degve të UBABank në Tiran, Durrës, Shkodër, Fier dhe Librasht për të qelur depozitën tënde. Unë e kam bërë timën, kështu që... Duket që ka fillu biznesin, se i njef historit e bankave majtë gishtave. Bravo, Gjira, të falimderit. Të falenderojnë. Pyetja e fundit për ty është kjo, për falimderit. Sot. Falimderit. Dea Vieri, apo Meri Sheu, oh, e duhet një përgjigje se zbën. Meri Sheu. Nuk më bëndet hatri. Nuk më bëndet hatri. Gjira, të dhe një evrë, të lutë. Zemra ime më vjen keq shumë për dejen, për shkon të Meri. Ajë, falimderit. Po mirë kuptoj, faleminderit Gjira. Ne nisim trotuarin me shumë miq. Eliosi ne kemi në studio. Kemi edhe modelen, mirë se erdhe. Si quhesh? Unë quhem Glesia. Si të duket Eliosi në ato punë që bën? Shumë mirë, shumë mirë. Jam kliente rregull tek Eliosi, kështu që kam pasur. Ja qillon gjithë gocave që shkojnë aty. Po, sigurisht, patjetër. Pyetje për ty. Meritoni apo kush ishte? Romeo. Jo, Romeo apo Meritoni? Romeo. Pse? Romeo. Sepse është më mirë. Jo, ta thot vetë. Më duket se po luan pak më fort se sa Meritoni.
Po luan më fort, edhe kjo është gjë interesante që vjen direkt nga populli. E pa manipuluar fare. Roni, e pa manipuluar fare. Çfarë kemi për diskutim tani? Meri, çfarë po thoj? Jo, iku ajo tema. Iku ajo tema. Iku ajo tema. Jo, kemi çfarë do të thotë për këtë? Që meritoni është një djalë që nuk duhet të marr kaq shumë në konsiderat. Se mi pse zgjon çunin? Në shtëpi të merret me punën dhe me todat e veta luftarake. Ka përqendruar konsideratën në përkraje ose në gasmimin e femrave dhe të uli atë strategjinë që shkon dhe bullizon femrat kurdo që të biri në sy. Pyetje që vjen nga Facebooku për Meri Sheu, që ka shumë fort sa merdhi. Ku buron dashuria e Merit për Romeo? Dashuria. E para Romeo është sjell shumë mirë me mua, kemi lozur, kemi qeshur. Është njëri i ri në mosh dhe nuk duhet marrë sikur do bënte gjëra shumë të mëdha. Thjesht ai 28 vjeç. Ai mund të bëjë një shok i mirë, mund të bëjë një lojtar i mirë, mund të bëjë një mbrojtës i mirë dhe kur nuk të ofendonte ose të atakonte. Pra është një stil mashkulli që pak a shumë edhe emocional. Emocioni i tij më pëlqen pavarësisht se Shqipëria i qenit emocional që ka faktor negativ. O mua më pëlqente që është ashtu. Profesor, bëj një ndërhyrje me sondazhin. Po, ndërhyrje për sondazh. Nëse të kujtohet, keci Meri. Kan thënë që në fillim që është mirë që në këtë Big Brother të fitojë një femër. Ke thënë. Dhe sondazhet tregojnë që femrat janë më të pëlqyera se sa meshkujt dhe më vjen shumë mirë që është një situatë e tillë, që femrat janë më të pëlqyera se janë meshkujt. Dhe sa për Edin, unë them që është vërtet një vajzë edhe këndshme për të parë, prandaj edhe pëlqejet edhe nga meshkujt, sidomos, por mendoj që në situatën që është me Romeo, e pëlqejnë edhe femrat. Kam përshtypjen që diskutimet që bëjnë femrat shumë atje është bërë si hani pazarit në krahasim me meshkujt. Edhe dalin shumë keq gjinia femërore, sepse femrat janë duke u bërë debatet e tyre. Unë mendimin tim. Çfarë ka patur këtë javë? Çfarë ka patur? Meshkujt janë më të tërhequr, janë më të konfuzuar. Femrat kanë rezistencë të Dhe që debati në i tjetër dimension, dhe thëra që është shumë i nxehtë, që ka pushtuar të gjitha mediat online dhe pa tjetër ku ka gjëra intime private, Anajt Kaloti është gjithmonë aty për të futur në mes të gjërave. Amo, dzire. Tema që të flasim tani Manush, pa tjetër brand, duket se kur historit më me sëmundje në Big Brother, apo dhe jashtë Big Brotherit, janë mbetën gjithmonë teori konspirative dhe gjithmonë ka pikpyetje të pashkruara. Edhe pse shesin patjetër, edhe pse vetë protagonisti mund ta sqaroj. Është diçka tragjike, tragjike. Ja, ta mbaroj të lutem. Edhe pse vetë protagonisti mund ta sqaroj, po njerëzit kanë kuriozitete dhe dalja e Bardhit pak ditë më parë në prime-in e Big Brother vazhdon ende ka shumë dyshime. Dhe a kemi këtu të bëjmë një rast paksa të kopjuar nga ditë që ka pasur dramë reale sëmundje në Big Brother. Dhe asnjë nuk u shqetësua fare. Mbas 3 ditë që futë mori vete. Po ai kishte të mballën. Dëgjoj. Si si erdhi njeriu keq për ta? Ai mori më të mallën. U shkoi, u shtri 3 ditë su mor vesh as kishte sa një shëdi. Edhe ata bënin plane kundër meje. Dëgjoj. Tema është shumë interesante. Dhe me që kjo ngeli si teori konspirative, ne të gjithë këtu të hedhim teori tona. Për para se ta nisës teoria ime konspirative, që e besoj dhe jam shumë i bindur, nuk e mendoj në fillim, por pasi kam parë të gjitha ngjarjet. Kjo është po, unë e besoj vërtet, është një ngjarje e sajuar nga Sara Gjordeni dhe menaxheri saj Bardhi. Duke studiuar të dy njerëzit që për famën mund të bëjnë çdo gjë, dhe duke studiuar menaxherët e Shqipërisë të Kosovës që janë Më fal, Manush, ta mbaroj, që janë shumë të aftë. Mbaroj. Duke marr parasysh dhe bëri bidaj fare tani. Po pra, ti i di të gjitha ti anaj. Mbaroj, mbaroj. Roni. Merru me shokun tënd që ke fans brenda në shtëpi. Po thoja që menaxherët e Shqipërisë së Kosovës janë shumë të talentuar për të inskenuar ngjarje. Marr këtu shkas edhe nga ndarja Sara Hoxha Letrivula që vazhdon shumë të shesi dhe mendoj që është një rast i tillë. I sajuar nga anuncia parë, po ti krahasosh domethënë dhe disëllesh. Po ti anajt vitin gjithë. Është një ta gjë, po ka vërtet. Ronaldo ne po flasim për një diçka konkrete. Ti gati lu flasim. Po fani se vëmë, po flasim për diçka konkrete që është sëmundja e një prej familjarëve të banorëve. Problemi është që ky film u ripa një herë gjatë edicionit ton. Dhe shumë lojtar, shumë banor që janë aty në shtëpi ende kujtojnë që edhe audienca do filloj do qaj me të njëjtin ritëm që ka qarë në 2023-in. Problemi është që kreativiteti shumë menaxherëve ose banorëve
është lëpër të dëshiruar, por problemi më i madh është që kam parë shumë YouTube dhe subkonsciencia e tyre emiton në mënyrë të pavullnetshme. Unë ndryshe nga ty mendoj që menaxheri i Bardit ka bërë këtë lojë, po pa ndihmën e Sarës. E para një herë mendoj që produksioni do i lutej që e ja futu brenda sepse Tina bëre takën. Edhe pse themë ndihmën e Sarës, pse ishte Sara pikërisht e para, sepse po mos sa kishte hedhur Sara këtë bombën në Prime. Nuk do ishte marrë askush. Se nuk janë të gjithë kaq të zgjuar sa bëjnë për live-in. Po Sara, jo Sara, jo Sara, jo Sara, jo Sara, jo Sara, tani ta hapim me ustaj e kaim. Ta hapim me ustaj, pastaj duaj një opinion nga Fotinia Zjan. Unë kam thënë që përpara të gjën që do ndodhte. Dhe momentin që ndodhi, postova para se ta thonte Sara në studio, sepse ndodhi. Kjo gjë. E hova në rrjetet e mia sociale. Edhe po ti e vjen nga Sara. Çdo të nxirrte Bardhin. Po, patjetër. Edhe ka vetëm një pretekst Manush për dalë. Pra, fjala që ka qenë sa juaj nga Sara, mos e ka përdor Sara ty. Ka vetëm një pretekst se bën dalë. Dëgjoj, dëgjoj. Ka vetëm një pretekst për dalë nga shtëpia Big Brother. Cili? Dhe mënyra po s'ka Sarës nuk i interesonte kjo, mëse Sara do vinte prapë brenda. Nëse Bardhi do ishte në shtëpi, publiku kishte filluar. Po nuk lejohesh të futi Sara sepse Sara doli e dënuar zonë. Është kualifikuar. Ka një bibër ajo që e din organizator. Madje un po ja u them tani se se ka ngritur zërin dhe më përpara Sara ishte tip kërcënues, ishte për prokurori o zotëri. E po ta them unë, kur kam qenë unë brenda atje, kur kam qenë unë atje brenda në lojë e kam parë gjithë kamerat që ajo ishte kërcënuese. Ishte kërcënuese, shumë kërcënuese. Tash mund ta bëj. Jo, si është banore flet. Ishte kërcënuese, pra. Ishte kërcënuese. Tani, sepse Sara e dinte dhe e dinte se ishte me mua. Si do futi Sara pra? E dinte shumë mirë ç'do ndodhte. O manush. Ana i dinte pra, o manush se po thotë diçka. Çaj gaz pra, gaz e thotë që e dinte ç'do ndodhte. Sara kisha këtu në Prime. Ç'a thoshte? Dhe më than shive se do ndodhte diçka, ma thuaj thash ç'a. Shive ç'do ndodhi, më tha mua. Edhe fakti që ka vënë DNA këtë, duke ditur që ky e bën lajm, ajo unë dyshoj se është bërë një PR i paparë për Bardhin, dhe është një bashkëpunim shumë i mirë. Tani çfarë PR është ky për Bardhin? Ai Bardhi atje ku doli, ai keni parë se si lidhej Bardhi kur doli? Përflitet, përflitet. S'ka më të dëgjoj ana se i di çka. Më mirë është ky ti ju të sa përritë në shtëpi, se sa do të dëgjoj gjithë palidhje, kupton se kjo është diçka që përket. Jo, është palidhje. Bardhi dridhej kur doli në mëngjes. Ai sa ti dëgjoj. Ai profesor menaxherët ai di diçka nga ana menaxherëve. Çfarë do të bëjë? Jetë mirë, kam dëshirë ose Bardhi. Kjo do të thotë futja e Bardit ishte çiksi, mua po ishte surprizë do futesh pjesë Big Brother dhe pjesa e daljes së Bardit është prapë diçka, mos harojmë që kemi para një sezon veror, kemi një punë, kemi fluksi, ata kanë fitime dhe kanë interesat e tyre. Dhe nëse kjo gjë është sajuar, nëse kjo gjë është bër e trilluar në funksion, është bër për funksion për gjërat e veta personale, mos prapë material. Jo, jo, po themi bër jo popull. Jo, nuk është bër. Nuk është bër që të bëj zhurma për Bardin që unë tani do të bëj. Bardi nuk e do të bëj. Ose dëgjo thashë themet ose dëgjo logjika. Logjika. Logjika është kjo. Nëse menaxheri do ta bënte vet, nuk do shkonte që të realizonte atë fotën sikur mami është me vërtet në spital. Do ta lindte enigmën që njerëzit flisnin për këtë. Sa do të ishte gjë për ju. U sigurova mund të flisim nga 20 sekonda më pas. Ja ta bëra, ta bëra. Ma 20 sekonda. Ma shfjalon 5 sekonda të para o ti o pa ju. Ma ndajte. Për unda Cristiano Ronaldo dhe Otegier ajo i dia Bidaj ka duhet të vela aty në Instagram ose tri çaman me Trump Populin. Pa ja kishte ndosur që nëse ndë njëri do të ditë. A ti je në Ronaldo ti break? Sa do të ja informacione për tim se gjithsesi gjithë është më të mirë. Do të marrim vetë tim. Ne po flitim ti marrim vetë tim do të dalë jashtë të kontrollit. Nuk kam dalë. Për ta marrë në butitit jam i varfër, po më kushtoj ato. Po bëjë pritje Macedonisë apo shqiptar?
Ne nuk do hym ku ishte mami Bardhi, se tash ishte mami Bardhi. Ne respektojmë që ishte në Shqipëri, shqiptar, ajo ka shku direkt. Ka shku direkt Maqedoni. O ba, nuk ka shku Maqedoni, por se ka zbrit Kosovë. Po mund të shkojë për një kafe në Maqedoni, gazi, edhe për një kafe shkon në Maqedoni. O mamë, më ta mbaroj. O meri, meri. Më mira, mamë. Më mira. Ka se si u zgjop. Që shkoja i vaj vet atje dhe ju dritë zëri duke thënë një pavërtet. Që mami është shumë e ditë se të shërohet mami. Ishte Sadi që ishte një gjë, domethënë e sajuar. Gjëja e sajuar shkoi dhe më tej sepse për tu justifikuar doli dhe një foto që si të themi kemi një shprehje në Shqipëri të lajmë atë, të lajmë atë me atë gjën tjetër. Më kupton? Dhe po, në rastin e këtyre të dyve tani me sa di unë, nuk e di sa informacion kanë këta mirësa, Bardhi i ka ndërprer marrëdhëniet me menaxherin. Në këto momente që është fare. Kjo është ai pa menaxherin si do ndot. Po dëgjoj, ai ka kontratë. Do të thoshë vetë fare që kanë fordë, nuk e ndërprer dot. Nuk ndosë është brenda kontratës. Po nuk e ndërprer dot. Po, po, se kontrata është thjesht, mos harro që Bardhi, Bardhi e kishte menaxherin tha, e para menaxherit s'kam asnjëherë këtë punë. Ma ka thënë mua. Jo, jo, jo. Okej. Menaxheri ka një kontratë për të gjithë. Që kjo pjesë e familjes, ja thon gazi. Ti lutem, ka thënë mua. Ka shtypje. Gazi, kashi, kashi. Kur ta kjo pjesa e diskutimit të familjes, mbase mund ema mund të ketë qenë me ndonjë panik, ndonjë angst, ndonjë diçka. Mund të ketë qenë e vërtetë se mua. E vërtetë do të thonë që s'është, nuk duhet vesh spital ti të të operosh nga zemra, apo ka padësitë apo. O Manush, filloi historia që me fotot e Sarës. Po nuk ka rëndësi. Sara doli nga Big Brother, dëgjoj këtu, dëgjoj. Bardhi, shikoj të shpjegoj këtë, unë jam Bardhi brend, Bardhi brenda shtëpi thot Sarës që kur dalin thot ti do jesh me mua në për koncerte dhe do jesh pjesë e menaxhmentit tim. Ja thot brenda shtëpi. Sara del nga shtëpia tani, menaxheri çin gjithë fotot Sarës për këtë që ka gjum Big Brother. Tani këto momenti që ky kjo i thot po bëni keq menaxhim të imazhit të tij. Dhe fillon një luftë midis nuses, domethënë midis familjes dhe profesionit. Ata herë, ata herë. Sepse ai shtëpinë e Big Brotherit tha, kjo do jetë nusja ime, tha. Tani, tavullim, do të kuptoj që ka ndodhur realisht. Tomi, që ndodhë? Sara, Sara dhe... O, pikisht nga kjo përpër të këtë. Sara Bardhi, Gjoni që ndodhë? Se kjo, që ofse është këtyr biznes, njëri u parë që di... Janë shumë lartë, njëri u parë që di shkri, që ndodhë? Bardhi është fitus gjithë qytetet përveç Beratit që fiton Sara. Beratit që ka Sara. Sari që ka Sara, Sari që ka nga to që të trondit e Sara. Sari që ka Sara që trondit e Gjeja. Sara vetëm Berat është mirë dhe Berat është 56 me 44 për Sarën. Bardhi gjithë Shqipërinë? Bardhi është gjithë Shqipërinë, Bluja është Bardhi e Kuqa është. O Manush, tani që flasim ne jam bashkë ato. Sara ka postuar foto unazën e tij me Bardhi. Po mirë, mirë. Nëse Sara është bashkë me Bardhin, po ta jap dajm 100% sigurt Bardhi në këtë moment nuk ka komunikime me menaxher. Ka të gjatë çfarë do të bëj. Manush, ose unë ka informacione. Kjo është një kontratë, kontratë. Ai thotë është kontratë, është kontratë. Manush, po kjo është një poshtë lagje. Jeni bërë shumë njerëz që besonin në dashurinë e vërtetë. Po çfarë do të bësh? Ne kemi futur edhe grupi juaj. Po, po. Ne kemi futur edhe grupi juaj. Për pjesën që është nga menaxheri nuk e beson fare. Pjesën e dashurisë, ajo sa të nuk e besoj, sepse unë kemi folur për pjesë koncerti me Bardhin, edhe vetë çel për sezonin e verës. Në çështje po dajnë data. Kur keni fol? Po kam folur un para 2 ditësh me Etmirin. Po. Edhe kanë diskutuar për koncert. I ke mbyllur koncert? Po po, jam mbyllur koncert, do të datën e koncertit. Ke bën para pagesë? Nuk bën para pagesë. Ah, fuça pyetë shumë për ti anaj. Atë data mbyllur koncert. Fotimia i përveç kësaj. Ka mbyllur me telefon, jo me kishë. Ka do bisti ke me telefon. Fotimia këtu në postaj. Pastaj Sara dhe ku është çfarë datë koncerti? U shotani ti. Me vrap për të duar për të çuar. Po tani në lokalin po. Këtu te Fotimia. Është reklam. Edhe mendoj se është pak komplet e sajuar nga ana e Sarës edhe menaxheri, do thoja e besoj, por kohët e fundit, sidomos me këto ndodhitë e fundit me Instagramin që Bardhi nuk ka akses, asnjë lloj aksesi në Instagram. Dhe këto para mbrapa me storyt me menaxherin,
as këto nuk i besoj, mendoj që edhe Bardhi, edhe Bardhi mund të jetë pjesë. Po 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 po. Po si pjesë, ato janë gjitha. Sa përfitojnë. Pyetja finale sot është kjo. Vetëm për Sara Gjoka. Sara duhet t'i japësh një përgjigje sinqert dhe të fundit. As nuk afta të të intereson zhurmë, si më thoni. Kush? Meritoni? Ai do të shpërgjigjë. Gjelo me meritonin dhe meritonin do të thosh pse? Pse? Idhet me deklaratën time që kam dhënë te Gurra kur kemi pas ftuar Kosovën. Çfarë ke thënë atëherë ti? Se për ta që e kanë harruar? Le ta kthejnë edhe një herë, sepse po jap deklaratën. Këto Gurra se kanë ftuar për ata që kanë marrë malli për Gurrën dhe për Sara Gjokën. Çfarë këshillash keni nga banka jote? Që mos na ndodhin kështu situatash në jetë manush, duhet të jemi të siguruar sepse jeta është e mbushur plot me eksesa dhe të papritura, veçanërisht ku bëhet fjalë për shëndetin tuaj apo të familjes. Ndaj, kur jeta juaj është lëmsh, Eurosik dhe Insik janë aty për ju për t'ua bërë më të lehtë. Me sigurimin e shëndetit ju jeni të mbrojtur ndaj kostove të larta mjekësore. Ju mund të kryeni kontrole të rregullta dhe të kuroheni në të gjitha spitalet dhe klinikat më të mira në vendin tonë. Ju dhe familja juaj jeni prioriteti i Eurosik dhe Insik. Ndaj, ato janë mbrojtja më e mirë për ju dhe familjen tuaj. Meri Sheo, të ftoj zyrtarisht për të mbyllur trotuarin. Eja. Ta mbyllim trotuarin bashkë, okej? Eja, këtu, ju është vëndi jotë. Ktheu nga kamera atje totalisht si qje. Si do mbyllte Meri Sheo një trotuar në një të dielën mbasdite si kjo? Po, do ta mbyllja si një mace delikate. Mace delikate? Po, një mace. Si mace delikate? Bëq? Mjau. Pse e madhe që është? Apo si një maco? Si për maçoti? Mjau. A prit një sekond të lani parë këtu? Maçoku imbo. Maçoku. Maçoku imbo. Mjau. Ishte i gjithka, s'kemi kohë për t'i falenderojnë në mënyrë individuale. Mace erotike për zotin. O zot, mace erotike janë ka që shumë shumë. Jo janë agresive. Ai kujdes është mirush. Doli te erotizmi, për maçok po flisnim, si apo maçoku im. Ma. Ti më pafshim që ndroni me të diellin. U pafshim që ndroni me të diellin gjithmonë. Një galeri speciale me hirsinë e ti, Haxhi Dede, baba Edmond Brahimaj për gjithë ju dhe për ne baba Mondi. Baba Mondi, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Faleminderit që gjete pak kohë për të qenë me ne në galeri. Për respektin edhe për dashurinë që tregoni. Respekti është i madh dhe dashuria gjithashtu. Si keni qenë njerë me shëndet? Mirë, falenderojmë Zotin, mirë jemi. Kryqëshatën si e kemi? Po, fort, vullnohemi, ta bajmë në këmbë, ashtu si që meritonë, si që ka dhe atë hije në saj, si kryqëshatë botërore. Qa kemi të veçanë në shqiptarët që pavarësisht për katësive të ndryshme që kemi brënda këti vëndi, nuk kemi ekstremizma, nuk kemi armiqësor, po jemi gjithë në vllazërit mirë. Çka kemi të veçantë? Ne kemi dashurinë që kemi për njëri tjetrin, dashurinë që kemi për njeriu, si qenia më e përkryer kësaj bote, siç thot vetë Zoti, e bëra njeriu me shëmbulltyrën time, pra ne jemi Zotin tonë. Edhe një ajet kuranor që thot, nuk më nxjerr as qielli, as toka, as dheu më nxjerr zemra e besimtarit të bindur. Pra, ai ishte ne dhe ne mundohemi që këtë njeri ta mbajmë gjallë siç e ka lindur Zoti dhe ta çojmë te Zoti të pastruar nga vese dhe nga huqjet që ka kjo botë e përkohshme. Pse qendra e bektashizmit në Shqipëri? Ose pse këtu është kryqëshata botërore? Po, po. Dhe se feja islame është një fe universale e paqes e dashurisë. Pavarësisht se njerëzit ngatrojnë me ekstremizmin, me luftrat e me çdo gjë të keqe, që si takon, po duhet të dallojmë të mirën nga e keqja, se në qofë se gaboj unë, nuk e gabuar Kurani ose profeti. Pra ka gabu personi. Pasa ata nuk janë më islam që bëjnë veprimet tjela. Se paqe dhe dashurika që fejë islami. Shu që kjo paqe, kjo dashuri, e sjell edhe nga mistikët e mëdhej, e cili e Sari Santiku, që është misionari parë i bektashizmin në Shqipëri, 1330, si sot në Infrashi. Krye qyteti bekuar, prite, s'këndër ben, po të vjenë si pëllumë shkuar të shpëtojmë më në erë. Ku ishe bekuar kërë? Ishe Sari Santiku.
Pra misionarët bektashi, gjithmon, kanë sjell fen islame në Ballkan në mënyrë paqësore, dhe kjo është e vërtetuar shkencërisht. Prandaj edhe ne, duke u shqyer te populli ose te Ballkani këtu, kemi pas luftrat për gjakshën që ka, ose për plasit që ka pas kleri bektashian me udhëhesit e perandorive, si që sultan i madhërishim që i thonë këta, ka vrarë kërë gjyshin botërë të asaj kohë, se nuk pranojnë që të kryon të haremin. Mm. Edhe të mos martohesh me një grua që ishte një besimit tjetër, ose si që ishte zonja që të tregojnë shumë mirë në filma ta. Kështu që e para, e dyta, është kur Sultan Mahmud i vrau 1 milion bektashi, se i thanë që ne gjëja kemi dalë nga feja, nuk bëjmë agjerime, nuk bëjmë gjëra të tjela, dhe më thonë, duke u marë gjëja me ëndra. Mirë po, e vërteta ka të reguar që bektashizmi është një udhë mistike e fesë islame, e dashurisë, e paljë dhe mirësisë, si që e shpregon dhe në Nejm Frashë. Mm-hmm. Pra, Nejm Frashë është një poet i cili e ka folë për Perëndin, në atë parë që kush është shkriusi kësaj. E dyta ka folë për njeriu si qenie më të përkryer kësaj bote, dhe e treta për kombin. Pa dhe nuk ka fe, është fjalë për profet Muhammed. Edhe ne, si bektashi, e mërojmë kudo që jemi, atë kombi respektojmë se hamë bukur, jetojmë, u shërbejmë atyre njerëzve. Pra ndaj dhe bektashizmi, në këtë mënyrë pajësore që ka dhe këtë mistik që ka dhe me sjellje dhe me edukatë dhe ti, ka të reguar që është një vlerë e fesë islame në gjithë botën. Pra jemi një galeri speciale të shumë me Babamondin për të parë diçka rreth kësaj mistikës bektashizmit, për të njohur pak edhe jetën e Babamondit, se shumë interesante, dhe më përpara ne falenderojmë Lazro E, që e kemi tashmë partner të afirmuar të galerisë, me eksperiencë 20 veçare, vendi i dur, për të zgjidhur të problemin e flogëve, për gjithë çunat, burrat dhe të rinj tani se ndodh, të shkojnë dhe të japin fund ti problemi madhor. Kthehemi në galeri dhe nisim me Babamondin me një fotografi, baba, ku ju jeni 6-5 vjeç, do na thoni. 5 vjeç. Një fotografi shumë e bukur që jeni me babain tuaj. Kjo është fotografia e parë e galerisë tonë për sot. Siç dihet, unë vim prej dy prindësh që janë me origjinë nga Brata i Vlorës, Hysen Brahimi dhe Merushe Brahimi. Ajo e ka pas zeqirin ose dervishalijet, është një lagje që quhet në Brataj. Mm-hmm. Pra u bashkuan ta dy prindit tonë dhe ne krijuan një... Ku njoftën prindrit? Pra atje në fshat, do vërë me mblesëri. Aha. Ata ishin dy shokë të ngushtë, edhe gjyshi, do më babaj i nënës edhe babaj i babës një shokë të ngushtë. Kush do lindi për para, polin e gotë dhe marë, polin e djallë dhe marë e djallë. Kërë lanë ata dhe kështu vendosë. Përfundimisht që ata në naime të martohesh me Hysen Brahimin, e në martuar 17-19 vjeç, nuk krijoshin familje, 5 vjet atëherë e në të Dea Medi, që ka qenë kryegjysh botërori bektashive, e cili bërë një lutje të veçantë dhe ka dhenë për herë të parë, ka dhenë mua, ose ndaj ka dhenë të tjerë. U doktorit e hoqën fillin fare, se kujtoshin se nuk do linë të bërë në naime. Kështu që fuqi e Zotit, që fuqi e më e madhe dhe linda unë përfundimisht, e isha fëmija i parë i fisit Brahime, e kuptohë. Jeni 4 fëmijë nga... Kemi ngellë 3, se një motor ne kanë ndjekur në 1976 në Tiranë të Re. Oh. Edhe për punën do më thonë se baba im ka qenë një bashkë me Dede Reshan, ka qenë se dhe ka u djati Dede Ahmedit, i ka shërbyrë në kohën që u mbyllë feja, edhe ata për i natë... Si shërbej në kohën kër u mbyllë feja, si ishi shërbesa? Sekretë. Si sekrete, çfarë? Mirë se në familje në darkat e datlinjeve tona. A po të thonë brenda? Po, edhe kështu që dhe Dea Meti. Po di kjo. Dieshin këto gjëra dhe liheshin pak baba në atë kohë apo? No, kisha dhe ishte sekret. Ishte sekret ata ishte. Dhe kjo është mënyrë ilegale. Edhe këngët tona kanë qenë këngët e Isuf Mirzyrit. I këndoshim si këngë dashurie, si bërje në vezë. Ato ishte këngë fetare, këshin mistikën brenda. Mirë po, si ka qenë të këmbe të i si mizurit? Kur pata një lullet të bukur, nuk është e vërtet ishte vajza, jo ishte udhëhesi vetë shpirtëror, pra. E cili aji e largoj udhëhesin e vetë, se bërë një gabim, në udhëhesi e largoj. Edhe aji për dashurin që kishte për udhëhesin, e bërë gjitha të këngët janë, si s'ke pas një pikë mëshire, me minë fjusë në qytet, gjitha këto janë këngë mistike e festarist vektashiane. Edhe prandaj ati si humbi asnjëherë imri atia,
jemi edhe kontën vetë, bë ajo shpje kulturës i bë i submizyri. Pra, Zoti gjithmonë nuk të le pashpërblyer. Nuk të le pashpërblyer dhe pa të nderuar. Qa profesioni ka pas babajt? Babajt ka qenë në komisët më të mjetë Shqipërisë. Ka përnuar në industrinë e rëndë, industrinë e letë. E për fundi ka përnuar në kesh, të më thonë, energjitik. Edhe atje ka përnuar, ka shërbyer, si të më si gjithë tjerë. Si në të kopa. Pasaj në fkonë të fundi shërbyer dhe në kërgjushatë, si ekonomist. Pra në dhe dere shatit, cili, e mbajtit. Ka ndruar jetë të dy gati afre njëri tjetit. Dhe dere shatit ka ndruar në dy prind. Dhe dhe baba im në 16 prind. Kan, po, që koqitet. Të dy kanë qenë antarë spirituar dhe një ditë. Dhe dhe Reshati pasaj vazhdoj karierën fetare, baba im u kryo familje që e janë mërë sot. Por nëna? Nëna im e ka qenë tutore. Kemi dhe një foto që ku është bashkë me nëna. Kjo është një foto shumë e bukur fakt. Ku e keni bërë këtë foto? Po, këto aty të Skënderbeu. Foto të famshë ke Skënderbeu. Kjo është familje që kanë kryuar të dy prindë e mi, po, ashtë si ditë. Një vëllai me plozën me kuadrata. Po, shumë ka qenë. Ashtu ishe kohat, çatë nda ata do të na bëj ta mbashin mirë, po ato ishin kushtet. Po edukata për fen, si ja u jepte babait që në këtë moshë? Unë prindrit më sakt. Prindrit nuk flisin fakt zakonisht. Mi po ardhje dhe dhe Ahmeti në shpinë time, ardhje dhe Reshati në shpinë time. E para dyta kam pas një sahat që lexonte në ekselente dhe Ahmeti, është kryegjyshi botëror i Bektashive, Haxhi dhe Ahmet Miftari. Është sahati, të cilën unë kam lënë prapë në muze, që edhe atë pasarë se i mos të ashesin atë. Se është një relike edhe ngellin për gjithmonë. Edhe unë, a bitë që kërë e dojë, të është në nësë, si të keqë në nësë, se shkoa. Plus që shpia ime ka që shpi bazë, asaj kohë, kam që një gjithë librat e besimit që janë kanë gjithë të shpia ime. Edhe kërë dojë shpia në atë halë, ka që mos të diqin librat, se të gjithë bëhesh prapë, librat zvishin më. Po Zoti, ashtu është përdo, se u vurë zjarë dhe tre në kuzhinë, në dhomën e gjumit të pritëve edhe në dhomën e pritës që këshë. Dhe tre, ajo, botra ime, u asfisua në ashtu, në ajo, nuk binte atyre, po minë njëzë nuk e kuptoj, që kujtë si zjeshin fëmijët e merushës, të përdo, mm-hmm. Nëna ishte me të gjuar se baba ka gjithë moni ikure, edhe thanë, se mi, po ajo, ndroj jetë, e një motra, së pasi kështë paguar që iranë për një orë, ka ndroj jetë ajo. E gjithë të ndekur e shumë. E gjithë të, ne vazhdojmë jetën, votra shpartuar ka një djallë, vëllai shpartuar ka një vajzë, shumë që vazhdojmë jetën, edhe në në kemi gjallë akoma, e zhonë, ka rënë shumë, kuptohë se... Normal, të mosha bëndë vetëm, po së rëndësishme që jeni gjithë bashkë. Falenderojmë Zotin që... Bashkojnë një për... Në ka dhe neve dhe ne të vazhdojmë rrugën e tyre me dashuri, me paqe, me mirësi. Asa i martë. Rrim pak e këto fotot e shkollës fillore, për të parë pak se ku e ke bërë shkollë fillore, si ka qenë familje e papa mamë. Këtu jam në shkollë dëshmorët e lirisë quhet, është dhe sot. është dhe sot. Ku është dëshmorët e lirisë, ku është, ma kujto pak? Stadium Dinamo më mbrapa atë. U, ke Tirana Re, po. Atje, të në mësu se tonë, edhe kemi këllu e një familje të shkëllqyër pavarësisht. Se fillore ka pas një mësuzë të shkëllqyër me Ljuze Frashri, e cila në më nëndote si fëmijët e vetë, se ne ishim në atërë një dhomë, në mërë në mësot në shpinë e vetë me Ljuzja. Edhe jemi boshlija saj zonjë të madhe, e cilë në dukatë në ka dhënë për të bërë njerës. Edhe këta mësuzit, Abdurrahman Cangoni, kjo është Fotinia, ato lavdia është e tjetra, si bajnë bënë mbi emrat. Ska gjë. Po, janë kanë qenë të shkëqyre. Ti vetë baba ke lidur në Tiranë, ha? Tiranë. Unë jam 19 maj 59. Edhe këshu që në atë kohë kemi qenë me qerat e një familje ortodoxe, Arestil Petushi, i cili, në e dirë në roda sërë, në drujet, ajo e jema në do dhe shumë, e kështë lirë një domë, se ishim Tiranë, kuptor, asa da në 69-ën, vajtëm në shpinë e reku, bonin palat, aty. Me disë të stadium Dinamo janë ato fazat e dukaci që kanë filluar të kohës të rusit, me disë të dytë parve, është palat jemi aty. Aha. Aty kemi jetuar, kemi kalu një fëmiri të shkëllqyër, kemi pas të ashurit për njëri tjetërin, edhe kur jemi rritu dhe përdojnë për të astet e kur do, ne kemi respekt. Ku e ke kjo foto, baba? Qovin që i kurat gjemë do të ke kjo foto në ty? Unë jam aji me viza atje.
që janë me mbi atë zonjën. Ja, këtu me viza këtu. Ja. A, po me viza mbi disë dy goceve që është kaullur pa kokë. Aty jam. Sa e bukur fotografia. Të ndërëm zotin, do me thonë që... Mundohëm e që... Ka pas tuk i klasë e në njërë që më mbrapa është bërë personaj rëndësishëm në jetën tonë? Një doktor, një shkrimtar, një njësh? Ja, nuk ka pas. Po ti e mbaje këtë shadin e kuq pionerit pa tjetër? Pa tjetër... Aty sësh, po, e kemi mbajtur. Disa e kanë, mos është që për... Ne do t'i përshtatë e mi kohë, se thotë profeti Muhammed, përshtatë ju kohë, se kohë është fatet petë. Për një qofë se e përshtatë të tjetë, përshtatë tjetë saj. A ishte e regjimi atë dhe bëjtë. Nuk diskutojtë, kjo është. Po qa, më the një shprej shumë burë që ka thënë Enver Hoxha për Bektashit. Ajo, në libret e tje ka shkruar që kleri Bektashian, dhe pesnikët e tyre që quen më hyfët, janë patriotë të vërtet. E ka thënë Enver Hoxha, kur hidhen themelet e Shqipërisë së re socialiste. Se ato ne ndoshim nëse, pas Arbajta Ushtarake edhe. Ato po, ishim si. Me këtë shit, kanë pasur ndoshta një lidhje të veçantë me luftën apo jo vetëm? Gjithmonë kanë qenë patriot. Në çdo kohë kanë qenë patriot. Çdo që kanë thënë. Pa dhe nuk ka fe. A dhe është mbi të gjithë. E ka thënë Imi edhe shumë bukur. Kështu që ai thotë profeti Muhammed thotë, "Dua dhe unë më shumë se Perëndit." A dhe, pa çfarë të thotë, po më dije ju, këtu do ta kishit të sot? Jo. Patjetër. E, keni të bakë shumë, prona është e shenjë, një kohë merën dy gjëra, prona edhe fiset e shenjë, ndosha, të dyja janë asgjësuar për momentin. E, dhe kjo është, këtë janë pasonën që kalonë në kombi ju në të shti. Që janë do që është duke kaluar dhe. Ju pas taj, një uenë sektuar, shkoni në shkollu Skëndër Begas, dhe nisë një periull e edukimit të ndushtarak, tuaj ushtarak. Po, vërtet është, kjo është Për viteve 89, 88, kur ju kështë dalë familje, ishtë ka delë u shtarak. Ti e këtu u shtarak me këtë uniformën, apo? Po, jo, po, kam qenë oficer në ato. Ishe mruar oficer? Po, po, kësha 10 vjetë që ishe oficer. Si që kjo kalimi nga, dhe më thënë, kushtë të... Ta të shpegoj, unë, për ka ndodhë shumë që, në kur marron klasë të 8, ne, një nga ne, do merte drejtë burse. Shumë që, për më qëuar mua në ushtëri, edhe të merte ose motra e vëllajt një burse për mrapa. A, kuptoj. E, kuptoj, shumë ishte puna, ishte shkolla. Po, bëjsh një zhije pak e pragmatiste. Kështu disiplinuar si njeri. E qartë, e qartë. Se kemi qenë shkollë të rezovat. Si ke kaluar t'i ke shkolla e... Shkëllqyër, në mënyrë të shkëllqyër. Ato e kanë qenë shkolla që nuk vinë ma. Ato e në të formuime, pavarësisht se ishte bindje të... Të asë i regjimi, po ajo shkolla... Disiplinën e njeriu në... 14 vjeç, ushtarë, kuptohet që... Është vlerat e njeriu ti jep, nuk është. Po, po, po. Po, na ka edukuar si njerëz. Edhe komunikoj me njerëzit tash, kjo sa duhet, sa të komunikosh, si të komunikosh. Pra, ajo ishte shkollë që kishte shumë dashuri mbi disë njëri tjetrit, edhe vendosi të luftoheshim, pasi e sopën lufshin që është Zotit, edhe nuk kemi vrarë njeri, të falendoj prapë Zotit që... Po, se në nërë. Edhe kjo është, po, njerëja ka qenë kështu që varuat edhe ju mor leje Dede Ahmetit. A i ka qenë gjallë në atë po, dhe dhe Reshatit, ishte dërvishi tia, aty e rishin. Edhe, ta ta qënë djallit, atje se që të marrë dhe goza, ose djallit tjetë në imbush, qori, thot, mirim. U me ndua, thot, qori, se nëra duhet dhe ne, do duhet dhe juve, thot. Që, nëra duhet më vorë. Ja, kërë desha, se unë marrë më shkollë, më ta herda këtu në uafë kërë gjushata, kam qenë në organizatorë e kërë gjushata. Do hymë kërë kjo? Që, ja, jam ushtarak, jam topograf, ja për marrë vesh, do më thënë, ja ligjën, ja shkolla, të gjitha, e tjep ato. Do, pa daj, unë kam kaluar një... Që të shërbende në kone sot. Vështet një rinit të vështirë, e të rëndë, për atë kohë, se Skëndër Begas, kuptohet, 14 vjetës, dhe në 18 vjetës ushtarë, pas taj vazhdoj shkollën e bashkuar, pa. Edhe atje 3 vjetë, vëm 2, daj në gjdo vitë bëshim në një këshu, se të themur... Zbor, jo zbor. Jo zbor ishte kjo, për punën. Praktik ushtarak. Praktik, jo praktik punë. Praktik punë, ja, praktik punë, po, po, po. Parave shkonë së të bej, shkonë të mi vajtë në fjerës, unë në nëja në Tiranë, se ishe në në Paqef, edhe më durë ndërtimet ushtarake. E kuptohë. Kam punuar atje, si gjithë të tjerë, pasë da jeli shkonë në lartë. Po mba si parove shkonë në lartë, ku caktove si... Caktove në Tiranë, për momentin. Në Tiranë. Në më thërë, në shtatoj dhe i rëdhjetorë, pasë da me emëruar në Burel. Në Burel? Po, kam punuar në... Në raport ushtarak? Po, po. Ishte brigada ushtarake... Qa drejtimi kishte? Unë isha komësor. A, komësor.
Sa ndenjë në Burel? Po ndenjë 3 vjet e gjysëm. Pastaj ndaj shoqëri e gjëra pafund aty. Po. Atje ka pas respekt për gjithë njerëzit edhe ka kaluar një periudhë vërtet të mrekullueshme për atë kohë flasim. Po që do ndronte regjimi që do vinte kjo liria fetare. E mendonit midis jush kur diskutonit? Atje jo. Nuk ka pas një libër ku kam qenë oficer atje, kam pas një daktilografist i cili rritën me mua, flitën në i dhomë bashkarisht. E ishte në Lach Brushi. Edhe aji a pa ato libra që po lexoja onë. Ti mund i shohësh? Po po të regove, thash. Nuk do të kesh gjatë. Edhe kam shohë dhe sopë, nuk e di ku janë. Dhe. Kam pas dhe një zendel nelje dhe atë daktilografisht, po kemi kaluar në mënyrë të shkëllqyër. Se librat se qoftë ishin të rezikshëm librat. Po, ato flisim të mamë, ishin mistika me kashane. Sa gjuhë ishin në Shqip? Shqip, i ka bërë dhe dame, të gjitha një në Shqipe. Të gjitha faljet, kurani, të gjithë gjë ka bërë Shqip dhe dame. Edhe kjo është një merit e ati burri, që ne respektojmë sot. Bashkë rrujtje e dhe dere shadi, ka rrujtë si sytë e balit. Dhe dhe shadi, është merit e tia. Pasa na e ndroj jetë dhe dame ti në 10 vjetë, në 10 korik. Dhe dere shadi e vazhdoj 10 vjetë. E ka bërë gjallë me këta shqipë. Ose isha i zdo ishim në sot. Pa dhe ka merit e të veçante dhe dere shadi. Edhe ishte mistik, ishte njëri shumë i lartë. I heshtur, nuk fliste, nuk, dhe më dhe ishte shikoj të ëmbër. E më dhe mrekullit pa ashu. Edhe, vazhdojnë edhe sot e kësa ditë, ne nderojmë dhe respektojmë. Nuk ishte dhe. Si një idull të... Ai mund të qëtë pak themelusi i... I ri, me këtë shikë... I bazë në 90, ai është. Po, ai është. Ai është. Merita atia është. Edhe ne që kemi sot tu, është pra merita atia. Nuk është merita ime. Pra falenderojmë Zotin, tu kam dalë me i shok. Kjo është tjetër foto. Tu kam qenë në Steblev. A në Steblev? U Steblev në dije diku është si për librarti dhe. Pse aty ke për ushtri? Aty aty. Sa zonë bukur është ajo. Duhet të bësh rrugë tani të shkoj këtu. Aty ishim pikufitare. Aty në bie para kufirit ishim. Po Maqedoninë, pe me Jugosllavinë. Po po. Keni pas incident në atë kohë gjë ka qenë ndonjë? Jo, kemi pas kështu kalime, po nuk kemi pas në zonën tonë më shumë. A dhe në jashtë, dy zonën tona ka një ikur, jo dy zonën tjë. Jo zonën tjë. Jo. Ja. Është ishë një ishë komandat. Sa burë. Me kam që shef shtabi këtu. Janë ca liqene aty janë. Po. Ato janë bë perlat është. Perla. A dhe dojmë zotit. Ne kemi vëndin në bukur, ne si jemi në Terezi. Pa. Zoti u këthef në mendje njëzët që ti këthejnë punës. Ne ka vëndë gjitha. Së pa punë në zhojë gjithë sërë jetë. E punë me dituri e së njëzim për para. Andaj edhe ne luftojmë që edhe edukojmë njerëzit për këtë punë. Se puna thotë për vetë moment është farsë. Që ose bëhet me dëshirë, do të shtysh me zor tjerë të punoj. Pra që bëhet, se ku duke punuar, atë bëjt e këtë, atë bëjt e atë i këtë dita. Nuk të merësh me mendimet edhe me ëndra, si të bëjt e sot se s'kam punë. Punë e gjithë njeri u vetë, po të doj, edhe... Njëri s'gjore gjithë. Ku të gjithë në vitet 90, baba, do më thënë, ku ishit ju në kone ndërimit të... Tu jem në shkollën Skënderbej, në Voskopoj. U po, që bënit ato periodimrore. Po, ja. Ky në cep jam. Ja, dalohesh ti. Shu që... E kapeli mushtarakit. Po. Kemi kanduar mirë dhe atje, do po thënë, gjëra... Vërtet, kemi pas shumë vështirësi, me thënë vërtetën. Po falenderojmë Zotin, si tu shë ka dhe fuqi e durim, se nuk bëhet atë zërë. Po. Pastaj vjen periudha e demokracisë, tu ndalojmë pak, në bazë vitet 90, dhe ti ju në vetvete ishit kishit një lloj paraprgatitje për rrugtimin që do të ndiqnit në këtë fush. Apo unë kam thënë te Dereshatit në 89. Ha. Tash o hap kufit, o hap të qet. Tash nuk kalohet më. Pa kaloi një ekstrem të madh edhe populli shqiptar atë kohë ju e dini vetë që në përjetuar. Në fundi po, ishte kuptoi që po mbaj me zor një gjë. Edhe ai tha duroj një vit. Edhe durova. Në 90-të në dy korrik ndodhi ajo e ambasada. Ambasada, pastaj vazhdoi i ku mori ftua pastaj. Ftua çdo gjë. Edhe unë vazhdova, kam ardhur pastaj në pas korrikut, edhe kur u zë bus kam qenë këtu në Tiranë. Jo, as asnjëherë s'u largua nga Shqipëria, as menduat ndaj. Absolutisht, absolutisht. Bleu dhe la me vllajin tim. Vllai tim i thash ti ke prindit, u kam të qen. Që këto janë detyrat tona që do të qenë deri. Edhe vazhdojmë kështu. Edhe vllai s'është gatuar asnjëherë me problemet e mia, shikon punën e vet, familjen e vet. Tu në 94 me Dede Reshadi që ka ikë për herë të parë në Amerikë. Dhe më bare xhepi. E kishi filluar punët atëherë. Po merreshi me riparimin, pra çdo gjë ndërtesë që është atje është shkruar
nga mure nda se, ka qenë azili i pleqve. Edhe kështë disa cidës hedhur, janë pastruar ato vende, kupton? Ashtu ishin. Normal, kushtet. Pa pastrime, pa gjë. Aty ishte, përgjës azili, i grave ishte të kutina Sicilia rion, i hoqi nën Tereza kur erdi kur hap në 91-shin, i hoqi ato, në lirojnë e vetë të qenë. Edhe pas anda, iku avash avash, iku azili, pa edhe në vend tjetër, dhe ne e në ka respektuar gjitha të gratë aty. Falenderojmë Zotin, do më thënë, i ka dhe në vend tjetër. Që kërgjusha 35 hektare është aty, që kërgjusha zbëtërore. Jo, që përpara, që në kone, që para 25-es ka qenë ajo? Po. Atë, shive, është... Qa historie ka jo pra, nëse jam kurios? Ajo është Salinja Zidedejt, i cili, që në 1923-shin e kështë ble tokën, e ble shpinë halullëve. Pasandaj, kërë edhi, bleu të gjitha në nga një, po bleu atë shpinë. Pa që e dinde se që do dofe. Pra, në 24, kërë bërë revolucionari Atatürk-ut, aji e kuptoj 5 vjetë ka ndonjë pa i gjveshur, se nuk e le indoj me uniform, ka bërë gjyqë, nuk e fitoj, pasandaj, gjatë se kohë u bërë 3 kongrese në Shqipëri, në 1921, që u bërë në Prisht, u vendosë që ne u shkuputëm për herë të parë, përfundimisht nga Turqia si drejtim. Ta përëndoria, se kërë që përëndoria ishe një tërë. Ishe një tërë, po. Ne kryim komunitetin Bektashian Shqiptarë. Në 21. Dhe mështetër, po, mbas kongresit Lushnjës. Në Lushnjës. Po, që edhe feja pati rëndësine vetë. Pra kanë lidhje me njëra tjetër. Po, të dy njare për historinë. Pasë ndarë 1924 në Kirokastër. Po. Nësa 29-ën u bërë Korsh. Ku vendosi dhe qëtër botërore të vinë Tiranë. Salinja Zidedej, u zhjotë prapë për gjysh botërore. Edhe atë zogu duke parë rolin e të që këshim ne dhe tosh. Influenza. Thotë Gjon Pali dytë, po mështë shmek të gjithë do kishtë Shqipëri. Si. Kështu që e soli në Tiranë aty, pasaj bleu gjitha tokat, të cilat janë nësot janë zaptuar, që që shikoni ju janë zaptuar. Kjo është ashtë, për të kjo, edhe kjo jo dhe oni, për shumë do të bëtë dhe dhe Ameti, po nuk arriti do. Së arriti. Po mirë, është quar, një farë mirë, është quar dhe pratinë në fundë. Po, edhe dhe dhe shati, aji e nisti. E konceptoj. Edhe falenderojmë Zotin që, edhe ne, po ka në një histori të njashme, edhe Selia, kur e ka një Selia dhe nuk e përfundoj dhe në fundë. E ala Ali Rizat e Dejt e përfundoj. Se tiri, po ku e diti, pas me e ti do vishin, dha, po, të do më marosh kështu si që është. Edhe dhe dhe shati, dhe jetë ne gjithë lezit, umlodhëm e përfunduam me sukses. Se godin ka të bukur që është një vlerë që jo që ka vetëm Ballkani, por edhe Europa. Është rall. Do thënë Zoti na ndihmoi që ne mbaruam me fuqi e vetëllia e tij. Shumë bukur është. Po. Tani për Navruz duket se bëhet që ka një aktivitet të rëndësishëm. Ishte 2 mars, ishte 2 mars. Lindja i Mamaliut. I Mamaliut. Ne themi Navruz, ne themi Navruz. Sultan Navruz, ditë e re. Po, aty kemi vendosë dhe i Mamaliu në aty, bustin të shi, vjetë. Në 22 mars vendosëm bustin e i Mamaliu, edhe Haji Bektashi vendosëm në Korsh. Pra, këto e kanë qenë bastionet të Bektashive, edhe Bektashit, si dhjetë, gjithmonë, kanë qenë prodashuris, pjesis, bashkjetesis, dhe e ka një mërkulli shqiptajis, ndonë si vënd të botës. Ato me disë besime pa patur problem për besimin e tjetër. Êshtë edhe për merit e Bektashinve, pa tjetër? Pa tjetër, tjetër. Pa kam shumë Bektashinve, po të ishin, ja, ke Makedoninë, ke Kosovën. Se anë shumë, e shërmuar, persekutu Bektashinve, këtu ka pasur rëjnë shumë të fuqishme. Pasaj, po të adishë, janë, ka pas 113 tekjën e Bektashinve. Në Shqipëri? Pa, edhe 1100 tyrbe. Tyrbe? Pëllëm e Bektashinve, po të A ne edhe neve mundohemi, prapë të dashurit a kemi e disë lezve tonë. Nuk e mohojmë atë meritën punë që kanë bërë lezve tonë, katolikë, ortodosë, syni. Kemi lezër, kuptohet, respektojmë njëri tjetin, duham njëri tjetin, besojmë Zotin, da, kjo është kryesoria. Po kjo, baba, është interesant e fakti se si juve zgjidhni gjithmonë pasarësit, paka shumë, dhjetë gjithmonë që ju do zëvëndësoni në babarësha, dhjetë në hierarkinë tuaj? Ja, do të thejmë unë. Si që e kam dohë. Ja, kjo është një foto e degretimit tue, pra ndaj e kam qëftë. Këtë do thejmë. Uli kësha do të ndafin, më bajë që do bëhao hapë të qetë, hapë të qetë, dhe edhe, pa zhohë. Po ka ju ne këtu, më bare shati duke parë, se nuk
arriti dot të sumur, nuk e kalën me gojë, po me shkrim se kalën. E gjitha të, u mblodhëm të gjithë babalarë, u vendosëm, që nga me të gjithë babalarë, u vendosë që ta me shë unë si... Baba mundi të drejton të vazhdo në punën e baba shatë. Shu ishte. Baba shatë nuk lagë gjë me shkrim. Po që në cika? Dhe me thënë është... Me gojë e kësë lartë. Êshtë me rëndësishme me gojë, do është e në kështë... Një gjë që... Baba shatë e thoshte edhe kur ishe gjallë. Thoshte... Baba i kështë thënë dhe dhe amete, unë për të lajë, se ishe smurë dhe dhe amete, për të lajë si këmi. Unë gua kush do më lajë. Do vinë nga fisim, do të lajë në ty. Ja... Dhe shumë, pra, edhe dhe dhe shati ka shpehu që neve kemi qëndruar pranë. Nuk është vetëm merita ime, është e familjes time, po edhe e babalarëve të mirë që punojnë të ashtiru. Po. Normal. Po me gjithë të falenderojnë Zotin që ata më pa dhe palanë. Gjo unanimisht, si vëllaj tyne, si drejtoj për gjyshatën e munduar, ta drejtoj në mënyrë paqësore, ja këtu kemi dhe atë dekretimin tim, do më thëna, në babalarët që është marë firma, që e bërë kërë dhe drejtoj që kërë gjysh. Sa kështu kemi në përbot sot, si që e në këto sot në përbot? Në shqive duhet të këntosh një gjithë. Këtu, islami politik ka bërë një luft shumë të ashtë për kundra bektashive, në basi u mbyllë të qendra jonë në Turqi. Se mbyllë e erë në Shqipëri. Shaj vazhdoj dhe në dhe vendeda me edhe dhe 58, për sa na e filloj ta mëllë. A e filloj që në 25, po... Regjimi atëri dhe fund. Me që u bëve një kongres në 52-shin për pagjën, po isha pjesa lindore, nuk isha pjesa për endemore. Aty, dhe Ahmeti ka folur, dy orë pa letër, u ka të reguar për krijimin e njeriu, kush është njeriu. Pra, roli e ti buri ishte, edhe sa një detë, është se ata dhanë maksimumin organizojmë kërgjishatë botërore si qëtë botërore. Mi për në shtimë me 33 shtete. Êshtë Balkani komplet. Po. Êshtë lindja mesme, lindja largët. Êshtë jugu Rusis komplet. Turkmenistan, Tajikistan, gjithë. Që kanë mardhënje me kërgjishatë? Ka shtirja. Po, për shtirja. Ka qënë. Po, ha qarë qënë. Po, edhe në mjëllë i mjëllë i farë, të shëtë për të në ne po mundohëm i të ashti. A, për të rigjallurua? Po, në Greqi, po kështu. Në Ameriku ndi që kemi... Po, kemi, në Ameriku, po, flasë për Macedoninë. Po. Kemi fituar atë drejtë për Macedoninë, nuk e implementonë Macedonia. A, për arsujet e veta dhe politike, a, qartë, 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 po, kështu edhe Kosovë, po, luftojmë, edhe kesh një aty që unë nuk ka vajte parlamentin e Kosovë, kam folur 2 orë, por pse Bektashit do tjetë komunitet në vete. Se ne nuk krijojmë familje, shelerët edhe hoxhallarët, gjithë të krijojmë familje, ne jemi pa martuar. Ne ndroj jetë babare shati, se mori njëri pronën, të ngelli komunitetit, edhe u do ndroj nesër, prapë komunitetit do ketë. Qartë. Përse ata e valën fëmive, ne s'kemi të shgjimjarë. Asa të bukër shka, kjo është Elbi. Po, e dyta, nuk va ndiku unë i sjetëll, o Zotin, o familje. Familje. Ju keni marrëdhënie me edhe me këto hierarkinë më të madhe të fes katolike, kemi një foto me gjithë, po, me papën. Me papën, që është shumë interesant. Ky është Benedikti 16. Po. Atje u takuam. Right, sikur që ka qenë. Po, po, po. Tu je në Vatikan, ha? Po, në Vatikan kemi kërë lupo, sa dhe në Asizi kemi vajtë. Qa shkëmbime, qa keni? Dhe shumë të mira kemi edhe me ambasadori këtu, në mira dhe kemi bashkëpunim papa. Ata, historinë e bektashizmit shqiptare? Kur vajta, unë takova gjerë papa Francisë, bërë takim nga këtu. Êshtë një event i veçanë, 25 minuta. Shi! 25 minuta, jemi përqafuar me njëri tjetëri, që se ka bërë dhe herë. Edhe kur vajti ullë, mori ka rikër vetë, ullë para me, se isha atje. Pra, bërë një protokoll shumë të thjesht që mu më nderoj. Sa bukur. Shpirtërisht edhe fenë time edhe besimin tim, se nuk është fe, po temi rrugën mistike të bektashive. Kjo është ajo që Zoti nuk ta mund asi herë, nuk ta hedhë poshtë, asi gjë. Pa kjo ta kjo nga bëndhe krenar, faktëse, duke qenë papioni në gjithë aspekte? Po, është herë e parë gjitha ku në dy papa. Se është një gjë jashtë zakonshme. Falenderojmë Zotin që... Në fakt, feja këtu ka luajtur një rol të rëndësishëm edhe në... Për shembull, mbaj mend në Francë, kur ishte ajo historia e... Të katër profesusit e komuniteteve atje. Një imazh jashtëzakonshëm i Shqipërisë. Ka dy fe dhe katër komunitete, pesë komunitete. Qartë. Janë feja katolike ka krishterë, ortodoksë dhe protestantë. Po. Feja islame ka sunit,
edhe shit, jam unë, ne Bektashit jemi. Pra, jemi të komunitete, nuk jemi të ndarë, ne dhe fenë islame. Po, mënyra organizimit është e veçantë, se unë jam pa martuar, duke kam, e kam të qenë, pra ne thonë, që ke bërë shpinë të qenë? Pra është bujare, është hapur të qenë, na ditë nuk mëllë të qenë, të tjerë të mëllë në shkojnë shpi. Jo, nuk është e shpia, shpia ju është... Po, po, shpia ju është e qenë, kjo është. Pra ne ne i respektojmë dhe i duhet gjithë njerëzit. Pra, feja vjen në volim, nuk vjen që volim. Pasaj, profeti Muhammed thotë, feja është mëndja, u s'ka mëndë të s'ka fe. Ta feja ka nërë gjithë të zhvillimi, nuk ka nërë qurasisht. Nuk duhet të gatruar ekstremizmi, ose terrorizmi, ose... Nuk diskutojnë. Ato. Ju, ju baba, fakt, takoni dhe njërës të rëndësishëm të politikës, edhe të nivel ndërkontar. Qa diskutoni me këta, ose qa shqetsime? Unë ja shu si shflas me ju, flas dhe baba. Jo, jo. Pa po ja, e Filip Rygër. Filip Rygër ka qenë në ambasador në Maqedoni. Pa. E pritëm atje se ne kemi probleme, edhe në nëmboj atje për të më fituar të drejta tonë. Loboj për interesat? Po, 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 për gjitha ambasador. Atje në Maqedoni, Kosovë, për luft kemi. E kemi partnerës. Pa, edhe në atje me në eliminu fizikisht në Maqedoni. Erdoni të qenë. Si. Po, parlaj, ja, qori keri, naftoj për Ramazan. Shku që ne kemi, Erdoni, shumë të shkëllqyra. Edhe me ambasadorët, edhe me gjithë trupin diplomatik, ku do kemi? Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, Amerikë. Ne për shumë jemi shumë në ftuar në, në Departamentin Amerikan shumë herë. Po, të edin. Për paqen, ose për atë të, që ka bektashizmi, dashurin që ka bektashizmi. Si shtot në dajnë frashi, mos bërë bër mirë, mos bërë keqë. Dy të lafe janë. Të fjallë. Edhe ne duhet të mundohemi që ato të parë tanë, tu është më shumë ka barë mirë njoje në Kongresi Amerikanë, i jebrejve, për paqen, ka marë flamurin e Kongresit Amerikanë. Shumë bua. Pra, për paqen. Në knaqe dhe në mbushe këto mbas dite me zemrën po, po dhe këto mbas dite shqiptare me shumë dëshuri i Baba Mondi. Ne të falenderojmë që shkrim sot tu. Qa mesajji do jepni të këtë unë? Shqiptarëve, po jo vetëm Bektashive, gjithë shqiptarëve, me që unë, jemi dhe para festave të Bektashive. Shqiptarëve të jap një porosi që ja kam dhe një herë, po të bëja prapë. Shqiptarët do t'i kthehen punës, dituris, që t'ecim për para. Pa punë, pa dituri, pas një herë nuk shkon një rëzim për para. Të meret me veten dhe jo me të tjera. Ka kush i zgjith problemet. Njeri ju do të meret me veten. Kjo është mendimi. Pra do të meren me vete. Ti këthemi shumë e sa këshila që ta. Më batë falenderojmë që në sot mene. Ajde. Të rojmë jetë sa më të gjatë dhe shëndet se të kemi si... Do të më deroft. Do të meri shumë për jush. Ishi me Baba Mondi dashurmish në një galeri speciale. Uroj që t'jeni të knaqër dhe ju. Sërish që falenderojmë Baba Mondi dhe themi që dyrë të i ka të hapura gjithëma. Edhe ju e mirë pritur. Edhe gëzuar festën. Falimderit, falimderit. Gëzuar festën edhe ju bashkë me, me ne dhe me këtë urim të Baba Mondi. Ne mbyllim galerin për sot. Publicitet e pas pak, ne e vazhdojmë me rubrikat e tjera të së diellës. Ratifikatorë në mbledh dashurmish për të mbyllur të djedhen, por edhe për teoritë tona konspirative. Ja ku jemi sërish me Bledi Manen. Broma. Bashkagjitet Albatros, miku ynë në Rexhaj. Broma. Dashuria dhe dita e verës. Qa... Shkojnë bashkë ato. Shkojnë bashkë. Shkojnë bashkë. Fred Cako, i cili ka pas një udhtim në mesjavë në Ersekan Leskovika, se ku është parë në për atë zonë, ku je parë në mesjavë, se mërë dhënë lafe mund? Po, si zakonisht, në zonat time, në teritoret e mija, ato që i njohë më mirë dhe ku ka më adënën time. Ku ka adënën. Linje Skype, kemi Belinda Dragotin direkt nga Zvicra, ta përshëndesim. Miliarderët kanë filluar ndërtojnë tunelet të ndeshme në vendlindje dhe tyre, kështu që edhe kjo vajtja e shpeshte, Fred Cakos. Ka të bëj me? Në, po, po, kolonja zonë kufitare, shquhet për bunker, apo jo Fred Cako? Edhe mundet, edhe mundet. Po miliarda këtu janë se? Fredi ishtë Eva, jo, me panik që në fillim. Jeta për miliarda. Miliarda të kanë shkuar në Zvicër. Dhe në Vladim Zvicër... Veror dhe Pran Veror në esjet Belinda Dragoti direkt nga Zvicra. Belinda Mirëmbrëma. Përshëndetje, si jeni? Na ke munguar dhe me si presim në studio. E sho atë vëndin bosh aty dhe unë zi presim që të vi. Të më keni munguar dhe ju. Si po jetë në filmi atje? Shumë mirë, shumë mirë. Jemi tek premierat, shqiptarët mblidhen në çdo vend botës dhe është shumë e bukur kur është që dalin duke qeshur. Tani do më thuash me sinqeritet, çfarë të thon shqiptarët për Albatros Rexhaj, çfarë të thon për
Fred Sakon dhe çfarë të thon? Çfarë të thon për Bledmanin? I duhet të veçanta, mi thuaj shpejt. Të tre i duan në mënyrën e vet. Ka diçka. Diplomate, jetë diplomate. Komentet që më kanë dhënë më shumë sy kohët e fundit është që bashkë me aktin e Bledit paneli ndihet i plotësuar. Okay. Ka gjithë ngjyrimet. Okej. Okay. Bledi ka shtuar flokët në këtë panel. Ndërsa mua më ka ankesa se me ardhin e Belindës në panel, vëmendja është vendosur nga Frecako te Belinda. Kështu që merrni masa. E meriton. Edhe kjo vlen. Ndërkohë, jo shumë larg kilometra nga Belinda, në një tjetër vend të BE-s është në Gjermani lidhje Skype miku ynë Milaim Zeka, i cili trazon ujrat në ç'mënyrë? Përshëndetje, Manush, jam në tjerë të Gjermanisë, edhe unë e habitem se si ka mësi në basë bukurisë të Belinda Dragutit të lidhësh me mu edhe me Blendin, dhe më thënë ashtë të përshëndetshme. Po pra, hapë, do më thënë, kësh avion, së shioti, për qatë bëjmë, duhet të pranojnë. Qarë kene ishtë nej të shpejt nga Gjermania në një agjansi, i themin, nga to të tuatë? Nga Gjermania, vetëm të këtu gjithë mërgjimtarë që janë biznismen shumë të njohur, janë të shqetësuar me këto levizjet e fundit, me po komentohet me të madhe vizita e Skobarit në Kosovë, përplasjet e Albin Kurtit me Amerikanët dhe sidomos, në fund falja 24 hektarëve tokë, që ju kanë dhënë manastirit Deçanit, kishe Serbem Deçan, 24 hektar tokë publike e qytetarëve të Republikës Kosovës, që dikur Albin Kurti kundërshtonte me të madhe, me protesta, edhe në fund u dorëzu para presionit ndërkombëtar, edhe e urdhëroi katastrën e Kosovës që të regjistroj këto toka në emrin e kishës serbe në Kosovë, që në fakt ka qenë kish ortodokse shqiptare, por që në fund serbë thonë që është kish ortodokse serbe. Milej, edhe një fjali ashtu si gjithiti në mënyrë telegrafike për vizitën e Skobarit në Prishtinë? Eskobari ka shpresë që si me të tia dhe vetë fakti që fillimisht e injoroi komplet Albin Kurtin si kryeministër dhe u taku vetëm me presidentin e Kosovës Vjosa Osmanin edhe u taku me lider të opozitës, tregon haptazi që Albin Kurti po e realizon atë andrën serbe, atë thonjën e Dobrica Qosiqi, që ne e hundim Kosovën atë ditë kur do të vijë në krytë Kosovës një lider shqiptar që do të armiqësoj Kosovën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe më mirë se askush këtë e ka arritur faktikisht Albin Kurti. Okej, Milej, po të lëmë të qetë, ti vazhdo udhëtimin tënd në rast se mund të ngacmojmë pak më vonë, kështu që rriqet në vozitjen tënde dhe falenderoj për këtë lidhje. Kthehemi në rreth 4 orë dashur miq Fred, të pash që patë një reagim ndaj kësaj të Milejmit. Megjithëse po përpiqem ta ndriçoj, kam muaj që përpiqem ta ndriçoj, po Milejmi përsëri vazhdon të notojë në errësirë në lidhje me këtë çështje. Me këtë të vizitës e Skobarit? Me këtë të armiqësisë në thonjë za midis Albinit dhe Amerikanëve, a ju është një skenar që Albinit ja kanë dhenë dhe Albinit nuk do kuzon të kur që për gjerat këtila kaq të mëdha, të geopolitikës rarënale, të dilte kaq gjatë dhe kaq fuqishëm kundër perëndimit, po ju kam thënë që loja e gjitha është janë brenda Vučići, Rama, që të agravojë situata, të ketë një konflikt dhe NATO-s të jepet mundësia që është dhe Putinin këtë lojë, që NATO-s të jepet mundësia që ta pushtojë dhe ta ndajë në disa rajone pasaj Serbinë. Ky është plani. Populli Rus dhe populli Serb janë dy popuj që kundërshtojnë rreshtimin me vendet perëndimore dhe janë Rusia sidomos është një popull perandorak dhe aspiron që të bëhet përsëri një perandori. Dhe këta aspirat po ja pret një njeri i perëndimit, siç është Putini, mendoj unë. Unë kështu e mendoj skenarin, se në qoftë se Putini do ishte me të vërtet kundër perëndimit dhe do kishte dy forca të kundërta në këtë lojë, siç duken, kjo do ishte një gjë e shkëlqyer për mendimin tim, por nuk është e këtill dhe qëllimi është që në fund të lojës Rusia të coptohet në 6-7 shtete që të jenë të komandueshme dhe pasuritë e saj të gabite nga
peshkaqenët e perëndimit dhe Serbia njëkohësisht hyn në tutelën e perëndimit. Pra Albini nuk është kundër tyre fare, kurse kjo vjosa, kjo presidenti atë besoj që i kupton lojrat, kjo del edhe këtu erdi pliste kot, ai i Ukrainës erdi duke mos njohur Kosovën, ajo e justifikon të jabën dhe digjo, se është ko lufte dhe Ukraina nuk mund të njohë Kosovën. Ukraina në ko lufte gjithë fuqit i ka presidenti, ajo i mjafton një dekret atje, një firm, një bull, 3 sekonda dhe mbaroj, kupton? Mirë po, këtu jam politikan. Jemi në fillim dashmish, marim pak aktualitet. Le ta nisim me Belinda Dragotin, me që kemi pak më largë gocën tonë. Çfarë ka aktualitet për ty, Belinda? Aktualitet, Manush, kemi këtë bashkimin në thonjzat PS-s dhe PD-s. Dhe me këtë historinë aktuale me Rusin, Shqipëris nuk është se i intereson ose i lëverdis shumë përçarja mes opozitës dhe pozitës dhe ato përplasit që ata kanë gjithmonë. Dhe shojmë një ndikim përëndimor të këzbutit e kësaj situata. Interesante dhe kjo këndështrim. Mane, këti në një aktualitet që ka të bëjmë me... Në këtë dhe këtë bashkimin PSPD. Ta dëgjoj Fredin vjet e par vjet për Vjosa Osmanin e lavdronte ai shumë sa thash ky djalë është dashuruar me Vjosa. Ma gjej një video që kam dhënë një individ sepse ajo është respektuar si zonjë, mos dalin sikur ne tani parantez. Ma gjej një vetëm që kam thënë domethënë diçka të tillë dhe atëherë do kërkoj falje për të gjitha. Më vjen keq që kur një lider politik qoftë në Shqipëri apo në Kosovë fillon të tregoj autoritet, fillon të tregoj një lloj pavarësie në vendimarrjet e veta, ne e kemi zakon që... E ke fjallën për Vjosën? Gjejmë konspiracione dhe lidhim Vjosën me Sorosin, me këta armiqt imaginar të Fredit që në vetë vete i do shumë. Gjithsesi, për ne është dëshpëruse qoftë edhe një fjalë, një deklaratë negative e Shtetet Bashkuara për Amerikën, jo mos një rakordim apo takim mes Escobar dhe Albin Kurtit. Ne e dim të gjithë që udhëheqësi populist në kohë krizash bëjnë të tilla veprime. Macedoni i famshëm në kohën e krizës së bukës bënte festivale folklorike dhe populli kërcente, vallëzonte edhe me stomaku mbosht, pra është ajo lavazh vetruri që Fredi e përmend gjithmonë. Por dy vendet e vogla si Shqipëria dhe Kosova, Fredi pa atë misin, pa atë superfuqinë në krah, nuk do t'i bënin ballë qoftë edhe një ushtrie modese në këtë kontinent. Pastaj si sloj, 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 nuk është se s'kan miqësi, sloj. Marrë logjikën lutem? Unë shpesh herë jam në dilem sepse Fredi përmend Putin është pjesë e gjithë kësaj historie të madhe, apo e shohim të shkëputur vëlla, se në llogaritë e tua del Sorosi me Putinin, del Rama me Putinin, del... Ka që konfuzion aty realisht, sepse, dhe thënë, Fredi ka konjë e thotë që Putin e janë gjithë bashkë, nuk jam i sigur të kam të. Është një pyetje. Nuk jam i sigurt. Por mendon që bëjnë lojën e tyre. Ka thënë disa herë që pra, unë mendoj që bëjnë lojën e tyre. Mendoj që janë një, mendoj që janë një, mendoj që janë një. Nuk është i pavarur në misionin e vet. Jo, është bën lojën e elitës botërore. Këto ka thënë edhe disa herë. Sepse unë her pas here publiku më pyet si njerëzit Putin, si qëndrimi Fredit në këtë pikë. Jo, Putin është pjesë e lojës së të tërë apo tani neve flasim ashtu si Vučić. Neve flasim Vučić. Ne flasim se kemi duhet të shkëndijë perëndimor për të pra, pushtuar është kukull në dorë të elitës botërore. Për të shkatruar popullin rus. E kemi të qartë. Para se të shkojmë se cili është misioni përfundimtar, diçka nga Albatrosi, me aktualitet, po nëse ke edhe një minutë jo, për këtë. Jo, domethënë ku i dëgjoj në teorinë e Milahimit dhe të caktos për zhvillimet politike, domethënë thirrë me mbushën mendja me shku prapë në shkollë, me marrë në shkollë tjetër. Tani sepse... mos na izvoglon miq, jo, sepse ta kemi. Jo, po, sepse domethënë këto janë gjona komike dhe gjona çaroke, po zdomul shuan e fare. Një gjë është e sigurt, udhëhesit e zgjedhur e gëzojnë një besim. Kanë një besim mbi ta, një besim që rikonfirmohet me anë të votës. Edhe ti mund t'i bësh budallëj 10, 20, 30 vjet, por nuk mund ta bësh budallë 1 milet të tërë në kontinuitet. Do të thotë se s'po ku në këtë kohë tonë kur njerëzit flasim lirshëm, edhe fakti që ne jemi të lirë është edhe rreth i 4 orë dëshmie, fakti që ekziston liria, sepse gjërat që fliten këtu në rreth 4 orë në disa vende që na prit si flasim për to, me atë ndonjëherë me ju japim më tepër vëmendje sa që duhet, shkon burg për gjysë fjalë. Te aktualiteti unë do të ndalesha në dy gjëra. E para është lidhe me një breng që është globale. Muaj shkurt ishte muaj më i nxehtë në historinë e njerëzimit. Gjatë dimrit, i më i nxehtë i regjistruar, që tregon që planeti vërtet po ngrohet. Domethënë, prej se ka fillu me u regjistru temperatura, planeti po ngrohet,
edhe nuk po ndërmerren më. Kur bie dëbor në maj në Gjermani vjet. O, i kemi kryq shkolla cako, këto janë argumente minore që i flet. Këto janë argumente minore që i flet. Se kur dëmesh të janë argumente minore. Qa ke kry shkolla? Kem kry një grumull shkolla. Me emocionove shumë. Pra, absolutisht. Po më bimë fart. Po jesh shumë i bindur të atë që ti i dorë flet me logjikën e njerëzve që i kanë 4 vjetë shkollë, a është për parë dërkecim se ti e njeri i ledzuar, e njeri i ditur. E bën këto me qëllim sepse e në shërbim të aty në pikrisht këty në që i qunë ti elita, dhe është elita mrapa elitës, që është elita vërtet, që dërshëran që këtu kret njerëzimi, gjithë shka që ne bëjmë të shkojnë në gjepin e disa njerëzve, që këtyre njerëzve që e kanë kret kapitalin e botës, nuk ju intereson që të mbrohet ambienti, nuk ju intereson që të pastrohet ajri, nuk ju intereson që të rikthehet begatia tokës, këta dojnë që gjitha resurset në mënyrë të egër, në mënyrë të egër që frizohen dhe ti cako, ti edhe shokët e tu jeni shërbim të tyre. Do me thënë këta nuk komandojnë, po e bërë këta, jo, këta që si janë elit po komandojnë. Ti, se ti e vegele tyre, o cako. Ti e vegele tyre. Ka që është këma me... Je konfus, jo, shumë jam i qartë për njërët që marrën vesh, ti e vegele tyre. Ta që elita që e në... Elita që e në ato... Qa këtë keqe, ti do me thënë që nuk po ngrohë planeti. Ku jeton ti, mërbor? Ku po jeton ti? Apo e shet që planeti po ngrohet? Kjo është vërtet e planetit. Apo e shet që njerëz apo e shet? Po vjet në maj, ai peqëra të borë në Gjermani edhe të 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 pak dhe i kupton fenomenet. Mashtrimet le të thotë që gjen ti. Kur ti thua që to ka është tepsi. Tani. Tosh to ka është tepsi. Ti thua to ka është shet. Po çfarë më fol me ti? Se si thua? Është shet po burr. Po ti si thua? Nëse nuk mos ta fini inteligjencën. Jo, rumbullakët thot ai, po ti. Ato rumbullakët ndonjë. Është elips. Është elips, edhe këtë gjë në Egjiptin e vjetër e kanë zbulu, në kohën kur s'kanë pas telefon që kur që ka cako. I kanë ra Afrikës rreth e rrotull dhe e kanë përcjellur yjet dhe e kanë përcjellur djelin dhe kanë arë konkludim që kjo është e mundur vetëm nëse toka është elips. Para 2500 vjetë. Albatros, se kemi gjë. Do të thotë thot është tepsi. Po futja kot apo bu? Futja kot, kjo është populizëm. Do të themi këtë derës, po ta bëroj. Jo, Albatros, grupësia e korporatave, se ti me të drejtë akuzoj që ja, aty do dilte, aty do dilte. Jo, domethënë investimet në industri e kanë shkatruar dhe në farë mënyrë e besohet. Po kjo grykësi e këtyre korporatave, këtyre njerëzve, të cilët jetojnë në të njëjtin planet, nuk i dëshpëron. Jo, nuk është. Po sepse ngroja globale është dhe për Fredin dhe për mua. Her janë me të djathtën, her janë me të majtën, aktualisht janë me të djathtën, sepse e djathta po deklarohet kundër përpjekjeve që me frenu ndryshimin në përgjithësi. Domethënë jo vetëm aty, po kudo në botë, kudo në botë, edhe tash ti këto kanë pushtet apo s'kan këto korporate të djathtë. Kanë pushtet, po ti je me ta më tako. Po prit më mirë, mirë, dakord, të të bëj një pyetje tash. Si ka mundësi që këto ligjet kundër ngrohjes globale po dalin kundërshtim me interesat e këtyre që bën ligjin? Me kundërshtim me kënë më të thako. Po me këto elitat, mo ti thua këto komandojnë. Po këto elitat... Ta shi ti thua, umbroj këto, që nevoj kam këto ti mbroj. Ti ke problemin me 2 miliarder, në mesin e kushe disa miliarderve, cilët një pjesë pasuris tyre e japin për disa gjona që atë mira. Ki problem me Bill Gatesin, ki problem me këtë tjetrin, me Sorosin. Ti s'ke problem me miliarderët tjerë. Ti s'ke me petro miliarderët, me njerëz që kontrollojnë petrolin, që kontrollojnë naftën, që kontrollojnë ato. Ti s'ke problem. Atëherë se u ngatë. Ne themi të aktualitetin sonë tregojmë respektueshëm për flasin këta. Mbaroj aktualitetin se dole ke historia pra. Do ne duhet vetësohemi për klimën, sidomos rajoni jon ku ne shqiptarët jetojmë, sepse kjo do ketë ndikim te resurset natyrore, sidomos te resursi i ujit. Në zona si Kosova, cilat kanë ujë burime. Jo shumë, do më thonë, kanë ujë pak. Dhe kjo do ndikoj edhe në Shqipëri, sepse njerëzit nuk e din që uji që vjen në Shqipëri mbledhet në Kosovë edhe në malet që janë në Maqedoni. Do më thonë, to mal, ky masivi i madh malor, shkarkohet në Shqipëri. Do më thonë, edhe ne krizën e ujit, nëse nuk ndërmirren masa, do të fillojmë ta ndjejmë. Do të fillojmë ta ndjejmë. Kjo po vjen, do të fillojmë ta ndjejmë. Po serioze, diku ti ke thënë diku që dohet lufta e ujit. Do bën, do bën kriza e ujit po vjen. Tjetër aktualitet çka kemi? E tjetra është një gjë e mirë që ka ndodhur përsëri aksionet suksesshme policisë shtetit, përsëri këto kalojnë pa ndonjë vëmendje. Po e ke përmendur. Opinionit, edhe kjo është një farë lloj komploti kundër punës mirë që po bëhet.
Shqipëria më në fund të godet krimin organizum, nuk di sa doja dalë dhe në fund, nuk di po, se kësa... Po, si jemi të qeveris në këtu më... Po, në shkom shti, ne du të folë vërdetën, po nuk kemi... O, no, shto, nëse ti e në smira dhe në rejtje, vazhdo... Nuk është roli gazetarit të mbojë të mbojë qeverin... Po, nuk jam gazetarit, nuk jam gazetarit, asë të mbojë qeverin... Qka keti kundër punës mirë, ajtë më thuj, qa ke kundër punës mirë? Unë... Qa ke kundër punës mirë, pas me dojë? Ne duhet flasim për ato që ka bërë ministri. Ti vetëm njëri që bën politik këtu je ti. I vetëm njëri që bën politik këtu je ti. Atë vendosim. Po pa... ka bën politik. Ti po bën politik për qeverinë. Jo, jo, ai mos po bën politik. Po flas për fakt, aksionet politike. Sa të dal të flas. Problem ti, ti e mbron krimin, ti thu nuk duhet pa. Po kë ka mbrojtur këtë krim ka mbrojtur. Javën e kaluar ke the se që nuk është mirë mja kontrollu njerëzve ka ju ka ar pasuria. Von kjo është fatuan para si kriminalëve. Dëgjoj, dëgjoj. Pasuria do të më kontrollu. Unë si e pasuroj. Unë që të kuptosh, që të kuptosh, që të kuptosh ti. Që të kuptosh ti, s'kam thënë asgjë nga këto, këto është pikë. Unë jam për këtë që qeveria duhet punoj më mirë për ato që s'ka punuar dhe ne këto duhet të themi. Kur punon mirë duhet të themi punoj mirë. Fare. Edhe këtë pikë. Fare, sa ti mund asnjëherë zot atë. Po mos e thuaj. Ne do të jetë mirë. Prandaj jemi të mirë edhe fyn. Jo, kjo është detyra e gazetarit. E fyn. Ti s'di detyrën e gazetarit. Ti mund ti deputet ke çe çe s'di detyrën e gazetarit. Unë nuk jam gazetar. Nuk jam gazetar. S'jam gazetar. Absolutisht. Rizë dhe nuk jam gazetar. Rizë dhe tash në punë të mira do jem zëdhënës edhe i kujdo. Në punë të mira jam. Dakor. Ti fy njerëzit. Ke tre herë që i bën fres qeverisë dhe ministrit. Jo, tre herë. 3 milion herë në punë të mira kam i bën. Jo, nuk më intimidon me këtë mohabet. Jo, të intimidoj, po ka diçka që po e bën gjithmonë jo, ministrin e brendshëm. Jo, do të shkon në qendër. Nuk më intimidon ti më me këtë mohabet. Mos ke hall vetë me ministrin e brendshëm ti. Jo, kam i hall 2 milion hall mund të fash puna ime është ajo punë. Punës së mirë. Punës së mirë bëj atë. Sa kemi ti aktualitetin kanë. Jo, më flakon mos tim tema ku edhe java e ditës verës, çka keni gjë për këtë? Shiko, dita e verës, tash jo, absolutisht do. Ne sa kaluam ditën e verës, në fakt dita e verës lidhet me festën e vjetër pagane që quhet Equinoxi Pramveror. Në Equinoxin Pramveror dielli vjen mbi ekuator dhe fillon të ngjitet drejt qendrës, që këta që mendojnë që toka është sferu tulluse, e quajmë veri, kurse ne e quajmë qendrën e tokës. Okay. Qa ndodhë, si shpjegojmë neve të që didën e verës dhe stinët ne që jemi të sfe, do më thëmë, i tarë se studius të teorisë tokës sheshtë. Toka si ka, shethoni, toka, pseudo-teoria toka, toka ka, si pas nesh, ka disa rafë. Perimetri jashtëm është perimetri Antarktidës. Po pra, e thëmë të amë. Perimetri i dytë është ajo që lidhet me shenjën e dashit, që quhet që është ekstremi ku vete dielli drejt periferisë, që këta i quajnë drejt jugut, qendra është Ekuadori dhe pasaj vjen shenja e Gaforës. Dielli tash i fillon, është ngjitur gjatë të dimrit që nga 25 dhjetori deri në 21 mars, është ngjitur në atë që quhet nga solstici dimëror në ekuinoksin pranveror. Po, dhe tashi po ngjitet drejt solsticit të verës që është është shenja e dashit ku dielli nuk afrohet më me qendrën e tokës, që këta i quajnë poliveriut nga drejtohet buzulla. Dhe nga është mali Black Rock. Tani çka? Tashi kjo është një festë e vjetër, disa mijëra vjeçare, ku njerëzit adurojnë ata që zbesojnë ke krijuesi, adurojnë natyrën, ajo që është perceptive, e dukshme, kurse besimtarët që besojnë që ekziston një Zot që e ka krijuar këtë natyrë dhe gjithë jetë dhe këtë gjithësi ose univers, e adhurojnë duke adhuruar sepse këto të gjitha i ndodhin për shkak të lëvizjes së diellit që këta që janë që mendojnë që toka është sferë rrotullohet rreth sferës dhe stinët krijohen nga boshti nga boshti gjeografik dhe elektromagnetik dhe elektromagnetik që ka lexuar në libër sot ka mbajtur 50% po të pyesësh po të shikosh në botë 50% mendojnë që toka është e sheshtë po 50% rritur po dhe po ka qenë mbi 40% para disa
stabil. Atëre, shpejt kemi dashur të vajtu rreth 50%. Po ti e fundit të botës, njëra peshënia, jo tash, po ta kthej njëjtën monedh çako. Cila është njëra peshënia? Njëra peshënjave të fundit të botës, është kur njerëzit i rikthehen marrëzisë. Dhe kjo çfarë flet ky për tokën e shesh, është marrëzi. Po prapë. Po është marrëzi. Ja shkruan njerëzit që besojnë po duket. Edhe a di kohë e 90-shmja këtu manush. Kjo është projekt që mu reinstalu marrëzia, mu rikthyn mes jetë. Që prapë me ardhë disa njerëz me thonë, mu po shtetin vjen për i Zotin, po shtetin mu më takon, po kështu mërë 2000 vjet, është qujt koha e mesjetës, koha erë për një arsye, jo që s'ka pos dritë, po jesë zëllës i tyre, o plako, po jesë zëllës i tyre, po jesë zëllës i tyre, që kishe konkretisht e the për 14 Marsin? Jo, ma, ja, do më thënë, nuk kishim dojnë gjatë, do më thënë, njerëzit kanë adhuruar atë që quhet Sol Invictus, dojnë që e quhet Romak të lasht, ose adhurimi djelit të pamposhtur, po nga aktualiteti manush, mua më ka bërë përshtypje gjatë, se kam dashur të them vazhdimisht, roga e mësuzve. Para ca kohë shyra një studim në një ulumtim dhe pas sa ishte roga e mësuzve në kohën e Zogut. Sa ishte? Dhe pas në një emërim që kishte bërë Ministria e Arsimit në një mësuz shati, i kishte caktuar rogën 160 franga. Çfarë do të thotë? Dhe një Napoleon flori që ka 6.4 gram flori ishte 20 franga në atë kohë. Pra i bie që 160 pjesëtim 20 i binte 8 franga Napoleona flori në muaj. Në një përgjimësues. Përgjimësues. Tashi sot një Napoleon flori 6.4 gram është rreth $400. Po ta shumëzosh me 8, në atë kohë roga e mësuesit ka qenë rreth $3200. Dhe kjo është arsyeja sot që unë nuk e kuptonja pse mësuesit nuk e kanë të preferuar këtë profesion edhe përpiqen të shmangen gjatë studimeve të tyre. Po pikërisht për shkak të rrogës ulët. Kur mendon që shumë para të buxhetit keq përdorojnë, po është $400, 400 euro. Po 450, 500 marrin dorë, në dorë. Jo, s'ka. Aq pra marrin dashi. Ajo është minimale, nuk ka mundësi të jetaj. Gjashtë rroga ku fillon mësuesi është ke 400 marrin dorë. Ke 400. Nëse merrni të mirë qenë se do informoj. Po 450, ja 500 po ta dha unë. Kupton? Ja 500 po ta dha. Mësuesi më lart, më lart. Po mësuesit e vjetër në 90-çare. Marrin 500 euro. Ti ke zyshe në shtëpi, sa lek merr dorë zysha? Lutëm, ka nevojë. Tu ke 550 600 euro marrin në dorë, domethënë që ka 23 vjet mësuese, kupton? 550 euro. Ç'a do rifikoj? Gjë tash. Wish prita kur thot ky qëllimi gjeni ka qen pjesë e kaballos. Jo valetë. E prita që këtë gjë. Është e vërtetë që ndoshta mësuesit janë pagu mirë, po do të harrojmë, nuk do të harrojmë se sa mësuesi ka pas Shqipëria atë në total. Jo, mirë që tritë rrogat e mësuesve tani ku ta gjenë edhe inshallah e dëgjon njeriu dur dhe të rishin janë shtret shumë përsekutuar. Edhe infermier. Rrogat në Shqipëri nuk janë të mira. Ka një lëvizje, ka një ndryshim i çik po ndokon vetë. Por krahasim me trendin e rajonit ka një rritje. Ka një rritje, ka një rritje. Edhe kjo është një trend pozitiv, tash i bën si po bëj unë zëvendësin e qeverisë, po faktet janë fakte. Ashtu e të impakt. Diçka po rritet, por akoma nuk mjafton për mësuesët dosh. Por natyrisht ta kemi çfarë nëse nuk nëse duam që njerëzit mos të ikin nga Shqipëria. Duhet rritën rrogat, duhet rritën siguria në punë, duhet rritën respekti në punë. Që është rëndësishme edhe respekti në punë. Ju kërkojmë mirëkuptimin tuaj. Kemi kaluar 20 minuta në hyrje. Anita, një mikesha ime, drejtoresh e shkollës në Ndaburga, më thotë, filloj nga 550.000 lek të vjetra. Po? Dhe shkojnë deri tek titullarët e institucioneve që shkojnë edhe në rrogat më të larta në rajon. Deri tek 600, po 550 patatuar. Jo, në dorë. Gjithsesi, Manush, tani unë i dëgjova të dy debatuesit. Patjetër, po para këshillës dëgjova të dy debatuesit edhe sa më shumë bërtasin, aq më shumë ekspozojnë të dy. Njëri si zëdhënës qeverie, tjetri si zëdhënës kabale, tjetri njëri si zëdhënës i foltores, njëri lart balkonit, njëri poshtë dritares së salës. E para një bëni mirë që debatoni dhe e dyta një këshill, ndoshta unë jam më i vogël se njëri më i madh se tjetri. Zotëri, si opinionist i Big Brotherit tu. Jo, jo, jo. Në debat me këta. Mos këto se janë futur shpikta dy dhe të filloj këtë. Mos kujtoni se i hidhni sy njerëzve që të dy në sytë e publikut jeni lakuriq dhe të dy luan një rol zëdhënësash. E para, e dyta, sa më shumë argumente dhe sa më pak uljezëri, kjo do ishte më e pranueshme. E fundit. Java kishte, sepse e folën ata për ngjarjet e javës. Java kishte për shkakun do fokusohem te arrestimet e shpakut. Te arrestimet kam një gjë, kur më flet, kam dëshirë me dhe më përgjigje. Qa ka të keqe, kur fakti është fakt, me thonë është fakt. Sy kur që,
më herët s'ka pas ndaj punë si duhet kundër krimit, tash ka, nesër nuk ka, themi nuk ka pas. Ku ka problemi këtu? Kjo logjika e Albatrosit më pëlqen. Ku ka problemi? Mos e go ku ka problemi. Ka një milion gjëra të çija, por ka edhe ti. Ata thënë gjëra të mira. Mos e go ku ka problemi. Ne çevi sepse akuza ndaj tesi zotën qeveria kanë pasuruar 4 vjet tek program dhe urime për punën e re. Por problemi është tek te agresiviteti debati. Po vjen tani se debati s'ka gjë të keqe. Jo, jo, në rregull, po ne kemi si ato. Ne kemi tek këtu, si panelet e dalë. Ka shkopin e Fevzos, as nuk ka grida që do të thjerë në studio. Po dëgjoj këtu, shikojmë programin, kështu e kanë nisur këy me agresivitet dhe ul e ul Zarin, kështu e filloi Milaimi, kështu e kanë bërë. Sa jep, sa kujt e bën ato ulë? Jo, vetëm duro pa. Jo, vetëm se kanë bërë dorë në qoftë se reflekton ti po. Të lutem se shih sytë e Melindës që u janë të trishtuar tani për këtë. Belinda duhet shumë gjendë në Shqipëri se këtu ka rënë gjoma, pa ty këtu s'bëhet fiskale. Do që nuk po e tensionoj dot situatën nga këtu, është pak më e vështirë të ndërhyj me lidhje direkte. Sa na zbukurohet debati. Si do të jaja jote. Doja të diçka, jam shumë dakord me Cakon tek pjesa e rrogave dhe që duhet rriten rrogat e mësuesve. Është një profesion shumë i rëndësishëm, rrit brezin e ri, është përgjegjës për brezin që do rritet dhe që do ketë në dorë çdo gjë në vendin tonë të ardhmen. Unë vim nga një familje arsimtarësh, duke filluar që nga gjyshërit deri tek mamaja ime dhe shpresojmë që të shkojë në veshin e dur kjo kërkesë që po themi ose ky. Jo, më shumë super ishte kjo ndryrje. Jam i befasuar nga lufta që her pas here i bëhet SPAK-ut, prokurorisë speciale e cila më në fund vendosi DC autoritetin. Dhe ne tani flas si gazetar profesionist, asnjë nga dy kolegët e mi nuk është gazetar profesionist, sepse ju nuk e imagjinoni dot kur ka një javë pa arrestime, si shkon kurba e leximit, bie rovë që ka Big Brother, që han buk portalet, dhe pos ka arrestime, lexueshmëria nuk vetëm ulet. Por ajo që më pëlqen është sepse SPAK-u thellë unë nuk po bëj zotën si respak, është akuzuar sikur si vegle qeverisë dhe mbran vetëm një rinkra brenda Partisë Socialiste. Ai po bën punën e vet brenda Partisë Socialiste. Ja pra ta ashtu. Dhe ndërkohë shohim arrestimet kanë filluar po godasin në të dyja krahat, në të dyja polet që janë formuar brenda kësaj Partie Socialiste. Dhe këpë goditje? Kishim goditje në Bashkinë e Tiranës, kishim goditje te Drejtoria e Rrugëve. Të tjerat janë të tepërt. Do ne japësh edhe një këshill të fundit për apartamentet e kontaktit e mbyllin pjesën? Pasi vendoset qetësia, pas debateve vjen dhe qershia mbi tort. Ajo lagja e re plot ngjyra me ajër të pastër, diku afër Alidemit, ajo kodra e bukur, e shikojmë edhe në pamjet në let, apartamente me dritë, me diell, ajër të pastër dhe sinqerisht ajër të pastër, duke menduar që paksa larg zhurmës dhe rrëmujës së Tiranës. Apartamente që filloj me atë çmimin magjik prej 12.000 eurosh, e saktësojmë. Pjesa tjetër jepet në këste dhe stafi mrekullueshëm i kontaktit ju pret edhe agentët e u befasova kur u vizitova sepse ata vinë të kontaktojnë, të marrin me makinat e tyre, të çojnë tash në apartamente. Shumë perëndimor të mënyra komunikimi të kësaj kompanie është mjaft e admirueshme. Magalemi nxitoni të përfitoni këtë super ofertë dhe kontaktoni në numrat 068-20-29-444 ose vizitoni vetë. Merë një telefon, një nga agentët vjen në merë kudo që tjeni dhe shikoni me situaj. Dhe gjojni vetëmanën. Investimi sot, më besoni e tëmë, investimi sot në industrinë imobilare është një investim për të ardhmen. Pas 5 vjetësh do shikoni çmime të frikshme në blerje dhe në shitje. Ishte gjithçka për këtë pjesë parë dashmiq. Pjesën e dytë, tema është bombë, NATO dhe rendi i ri botëror. Pas pak. Pjesa dytë dashur miq, pas të kalojmë tek tema, ju e dini shumë mirë që një partneri është MoneyGram Ak Invest, që më në fund vinë me një aplikacion totalisht në Shqip, që quhet E-Reja, lloji aplikacionit, dhe u di që e ka shkarkuar i pari Albatrosi, ka shkarkuar dhe Bledmanin celular, ja ku e keni kë Albatrosi, kthej çik, op, shive çik e celulari Albatrosit, është aplikacioni më i ri, me pak fjalë ju keni brënda telefonit tuaj, një MoneyGram më vete. Kënë dherë problem ti tash. Se? Sepse tash njerëzit e kanë kuptuar që unë kërkoj lek borxhë. Ja, s'ka të me atë. Ama e mira që kërkoj lek borxhë jashtë shtetit.
Edhe kjo është e mirë, faktikisht kjo aplikacion ndihmon shumë. Gjëja më e mirë që me këtë aplikacion, i pari është një aplikacion në shqip. E dyta është një gjë shumë moderne, mbas 4, 5, 6 apo 10 vjetësh, çdo gjë do jetë në aplikacion. Ju nëpërmjet ti keni një llogari bankare, këtu bëni transferta të menjëhershme kudo. Dërgoni, merrni. Dhe pa pik problemi. Aty bëni edhe gjitha këto nevojat e tjera bankare, që nga pagesa e taksës, Netflixet, gjobat e makinës, çdo gjë të mundshme. Faturat e dritave, faturat e dritave çdo gjë pra. E reja, çka ka më të mirë se këto aplikacione të ngjashme me bankat? Ktu është komisioni pothuajse zero. Kështu që shkarkoni për momentin e reja, vjen nga MoneyGram Hack Invest, eksperiencë e madhe, keni në dorë dhe me xhep diçka që është e ardhmja e kësaj fushe. Kthehemi ke tema e ditës, NATO dhe rendi i ri botëror. Si e nisim të? Do ketë një rend të ri botëror të sako? Qa do të thotë rendi i ri botëror? Rendi i ri botëror do të thotë realizimi disa planeve që ka vendosur klubi i Romës, i cili ka të bëjë kryesisht me këto temat që shpikën këto ngroja globale për të zvogluar numrin e kafshëve, që pra për të rritur varfërinë në ushqime, për të detyruar fermerët që të mos mbajnë shumë kafsh, nëpërmjet varfërisë, uris dhe luftrave, synohet dhe nëpërmjet pandemive synohet realizimi i depopullimit. Edhe kjo Ursula von der Leyen para ca ditësh deklaroi në Parlamentin Evropian që klubi i Romës ka të drejtë në lidhje me të gjitha këto çështje që ka shtruar. Tashi NATO-ja është një organizat politike ushtarake e krijuar në vitin 49 pas luftës dytë botërore kur Evropa u nda në dy bllokë. A mund të mashtrohen popujt? Sa më shumë të jenë popujt dhe sa më shumë gënjeshtra të mëdha t'ju thuash, aq më kollaj mashtrohen. Mashtrimi më i madh sipas shumë të teoricienve të sotëm ka ndodhur me gjermanët gjatë kohës para luftës së dytë botërore kur Hitleri, një njeri i cili ishte projektuar për të qenë një nga aktorët e zhvillimit të luftës së dytë botërore, u soll nga elita botërore në krye të Gjermanisë dhe gjermanët të gjithë besuan dhe u gënyen dhe hyn në një kasapan dhe në një thertore të madhe. E njëjta gjë po ndodh sot me sa duket me Rusinë dhe me Putinin. Dhe NATO-ja tashi u krijua gjatë kohës kur Evropa u nda në dy pjesë nga perdja e ekurt, kur kishte një polic të keq Stalini dhe një polic të mirë që ishte këtë Evropa demokratike dhe andaj ishte shteti totalitar. Me kalimin e kohës dihet që lindja u rrëzua edhe për shkak të aktiviteteve të NATO-s. NATO-ja ka dhe shërbime sekrete të shumta të cilat synon ti përdorë sa herë që në ndonjë vend ku ka interesa elita botërore, perëndimit kryesisht ndodhet. Pra një vjet ditë që Suedia në NATO, ëh? Po, të realizojë në fillim nëpërmjet presioneve diplomatike, të realizojë synimet e saj për të bërë nga këta politikanët pupet, domethënë kukulla. Dhe në qoftë se nuk arrin dot ti bindë dhe ti nënshtroj për qëllimet e saj, atëherë përdor mënyra të tjera siç janë grushtet e shtetit, gjëra të cilat kanë ndodhur shumë në Amerikën Latine, apo dhe përmbysja me forcë siç ka qenë në rast i dy luftrave të gjirit ku përmbys Saddam Husseini nën akuza të rreme që kishte armë biologjike. Dhe në fakt në luftën e gjirit për herë të parë NATO-ja ka përdorur armë të ndaluara biologjike. Shpesh herë NATO-ja ka përdorur gjatë aktivitetit të saj stratagema ose dezinformim për të gënyer armiqtë e saj dhe për të justifikuar ndryrjen e saj. Kjo ka ndodhur në disa raste të ndryshme, siç ka qenë lufta në gjirin e Tonkinit, nëpërmjet cilit u akuzua Vietnami sikur kishte sulmuar trupat e NATO-s në vitet 50, sa ishte krijuar NATO-ja në atë kohë, dhe u justifikua ndryrja në Vietnam. Njëkohësisht, strategji të këtilla janë përdorur ajo që quhet Fog of the War, që e quan Klausewitzi, ose që quhet ndryshe mjergull mbi luftën, dhe është përdorur dhe në rastin e sulmit shkak për cilin Amerika hyri në luftën e dytë botërore në ishujt manë e mendimot se jarova emrin e ishujve ku Japonia sulmoi Shtetet e Bashkuara që është bërë filmi më s'po më kujtohet tash
ishut. Një mënyrë për të dezinformuar është për shembull filmi Kandidati Manchurian, që është sot aq i njohur me atë Denzel Washingtonin. NATO-ja ka një ekip të shërbimit sekret, në rangu struktural është organizuar kështu. Ekipi më i rëndësishëm që është në NATO është ekipi që merret me çështjet e luftës nukleare. Pastaj vjen ekipi civil, i cili drejtohet nga ky Stoltenbergu sot, dhe pastaj janë ambasadorët e NATO-s, të cilët përfaqësojnë. Cila është lufta e ardhshme e NATO-s? Tashi, NATO-ja është përpjekur të bëjë dhe atë North-South, që ka qenë një plan i cili kërkonte të akuzonte Kubën për një ndërhyrje në mbi ushtrinë e Shteteve të Bashkuara, me të cilën të sulmoheshe dhe të rrëzoheshe Fidel Castro, po vrasja e Kennedy-t e zbuloi këtë plan të fshehtë të NATO-s dhe të CIA-s, dhe kjo u përmbys. Tashi, rasti më i veçantë i aktivitetit të NATO-s në shërbimet sekrete për të krijuar dezinformacion ka qenë lufta e asaj që quhet Gladio, ku ekipi i NATO-s, sekreti i NATO-s, në bashkëpunim me disa general të djathtë ekstremist italian në vitet 60 dhe në vitin 80, kur Partia Komuniste filloi të merrte 25% dhe u bë rrezikshme ndërhyrja sovjetike mbi Italinë, atëherë filluan të bënin shumë akte terroriste NATO-ja me ekstremin e djathtë dhe me ushtrinë e demokristianëve në Itali, që kulmoi me atë hedhjen e bombave në metron e Bolonjës, ku u vran 81 veta, dhe që sot janë zbuluar që janë bërë nga Gladio. Akti tjetër i rëndësishëm i aktivitetit të NATO-s është lufta në Kosovë, përshirimin e Kosovës, e cila shumë e rëndësishme për popullin shqiptar, një gabim që Evropa e kishte bërë para një shekulli, u përpoj që ta rivendoste në vend edhe për shkak të interesave. Cilat janë sfidat e NATO? Pyetja ishte, a do ketë rend të ri botëror? Dhe kur flasim për rend të ri botëror, jemi të sigur që po flasim për kjo është kapitalizmi, për ekonominë e tregut dhe për demokracinë liberale. Pra, kur flasim për këto dy terma, që këto janë thelbi rendi tri botëror, kthehemi direkt nga perëndimi. Çfarë ndodh? Deri më sot, ligji na bën perëndimi. Në psikologji, në industri kushtarake, në ekonomi, në mod, në kinematografi, pra në influencë, kemi të bëjmë perëndimin që bën ligji në planet. Edhe një kinez i varfër në një fshat të humbur, ta pyesësh çfarë do bësh kur të rritesh, do shkoj në Amerikë thotë ose në Europë. Dhe çfarë ndodh? Ekonomitë do blej një Ferrari në Itali. Po, ekonomitë e vendeve të dikurshme të botës së tretë dhe shkuante bota e dytë e me radhë, dhe perandorisi Rusia, edhe Kina dhe India tashmë janë fuqizuar ekonomikisht dhe duan të bëjnë kashillik Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe perëndimit që kemi Bashkimin Evropian. Dhe nëpërmjet tyre duan të triumfojë dhe demokracia hibride. Pra, ti do kesh opozitën do ta kontrolloj Putini, do ta vras Putini, do t'i jap lejë Putini, por aman pushteti im nuk do të cënohet, ndryshe nga perëndimi. Dhe ajo që bëhet sot, perëndimi një gjë është, kampi është në gjykata, kupton, janë perëndimi si refikatror. Ka pretendime që janë vjetur zgjedhjet nga Bideni. Po, ka 600 gjyqe që po bën, perëndimi si refikatror. E njëjta gjë, ti ke hapësirën tënde. Albatros ingresi. Fjalë e lirë. Jo, ta përfundojmë. Pra, është çështje e thelbi, është çështje e influencës, sepse një superfuqi tashmë nuk ka influencë vetëm ushtarake, por ka edhe teknologjike. Ka edhe mënyra si qethe njerëzit, si vishen thellë-thellë. Qethja ka për veten e vet. Jo, dhe thellë-thellë, zotërin Fredi Dashur, që nga momenti që njerëzit nuk aplikojnë për lotari ruse apo amerikane, si nuk aplikojnë për lotari amerikane. Lotari amerikane është plot. Më fal, ruse dhe kineze, të fala Putini. Ruse do t'i se na bite. Që nga momenti që numri korporatave dhe i turistëve nuk është rus dhe kinez, harohet që nga momenti që njerëzit zgjedhin të pushojnë në perëndim. Sfidat e NATO-s, Albatros Reqa. Që tu u thanë disa gjëra që janë të pavërteta. NATO lut Vietnam s'ka qenë, ata që kanë lexu pak e dinë që po, në Kosovë ishte iniciative personale Bill Clintoni, pastaj NATO tani jo, kishte shtete që kundërshtonin Britania dhe Amerika. Jo, të lutem ti shëshojm faktet, se faktet janë gjë brutale.
Në traktatin themelus të NATO-s është një rregull aty që thotë që poshtë paralel, një paralele të caktuar dhe kjo është paralela që kalon fiks te Gibraltari. Shtetet, vendet që janë poshtë kësaj paralele nuk mund të bëhen anëtare të NATO-s. Madje edhe territoret që shtetet si për shembull Britania apo Franca kanë poshtë kësaj paralele. Nëse sulmohen nuk i mbron traktati 5. Kjo është arsyeja pse NATO-s nuk është futur në luftë mes Argentinës dhe Britanisë së Madhe dhe ishujve Falkland. Don kjo është një fakt themelor. Pastaj thuash që NATO ka bë sulme terroriste në Itali, domthonë kjo është nonsens i llojit vet, po s'u dua smulshu aty muhabeti. Kam thënë i shpresoj që këto gjëra janë thjesht naivitet. Hyr më kërko vetëm Gladio Çavi Gladio, jo, ke sa duash me mira pa këtë general me ta propagandë tipike. Propagon tipike që ka bë KGB-ja në vitet e 50-60 dhe prat propagon që sot e vazhdon ai departamenti i famshëm departamenti i pes. Un kam votuar, dëgjoj, un kam votuar një libër 700 faqe. Nga Genscher quhet ai, është një nga ushtarakët e NATO-s. Po ti ke probleme me kulturën, s'ke kulturë. Çfarë të mund ti në këtë rast? Dhe ti e shfrytëzon lirinë që ty ta jep Republika Demokratike e Shqipërisë, antare e NATO-s, që ti të flasësh kështu, se ti shkoh flet me një vend tjetër, kështu siç flet në televizion, ti do përfundoje moti me ndaj gullag. Po ti këtë liri që ta jep Republika Demokratike e Shqipërisë, quhem tash zëvendës së qeverisë, po un jam krenar që këtë liri ti duhet me ta mbroj. Shumë po e bën këtë bisedë ti gjithmonë në këtë mënyrë. Po çfarë totalitarizëm do na vendosësh? Jo, jo, po totalitarizëm je ti, totalitarizmin e lavdron ti i dashur. Po ku e lavdrova totalitarizmin? E lavdron ku? Njerëzit kuptojnë më pak. Po demokracia liberale e lavdron. Pra ai ka hapësirën e vet. Fakti, kjo është pika e dobët e demokracive liberale. Sepse totalitarët e shfrytëzojnë këtë gjë për ta rënë demokracinë. Fati është që demokracia ka mbijetu, nuk e di dhe sa do mbijetojë. Ai janë si ti që jeni. Albatros, ti si thotë njëri nga Amerika po? Ju jeni të fortë aty ke rreth 4 orë, se ti ishte rreth 4 orë në Amerikë kishin mbyllur. Për zotin, më thonë. Jo, më ka kanë me mira podcast. Jo, ora, po ne podcast dhemi. Tash ti kthehemi çështjes së. Edhe Belinda po gati për mbyllje. Ti kërkon ta mbyll, vetëm sa herë flet do ishem burr, do ishem gulag, do ishem. Do ishem. Ti je vetëm si të flasësh ose na, ose na ministri Brançëm, ose na kryeministri. Lutem se jemi me Albatros mbarojë. Ti je vetëm ti të flasësh, ti bësh ose na, që dy diktatorë. Kjo demagog edhe totalitar edhe është tipike demagog dhe totalitare populist që bë ky. Po mu nuk u intimidon e Soroçan të shplan. O i krenar të rapun. O jam krenar të rapun. Jam matja dhe krenar të rapun. Kjo të shë emision për Soroçan. O, dashëm, pse qa ke emision? Kjo është emision për kundra zi për këtë gjë me thonë. Edhe unë jam shumë krenar që ty të ndroj lirin tonë dhe ti me folë. Edhe ndim, edhe me krenar për vetë faktin, po të mbroj lirin që fletë. Se zotë jeti. Ta mbroj, ti se mbroj drejtën time. Ma mbroj ligjë mua drejtë në fjallë. E, themi në temë. Mbaroj pak logikë. Themi në temë, se kjo është kjo taktika demagogë me të zerbi. Mëse me të zerbi rejtë. Mëse të pisetë, qëkur ke ardhur, ty ishë në bordë, ty ishë në golak, ty ishë në... E të rishë vetëm ti të demagogët e kanë edhe këtë shprehi që i ndryshojnë kuptimin e fjalive. Pra po të them, nuk me intimidon Alfred Sako. Mund është me ndryshu sa dush, unë kur nuk ta kam thënë ty atë gjë. Po them se sikur ti këtë gjë, sikur ti po pse ta thuash atë. Sikur këtë gjë ta shkoj në një vend që atë mirë ti. Ai thotë shumë. Po, çako ti je i lexuar. Ti kupton sa çka po them. Petros, të lutem mbaroj këtë logjikë se ka interes. Rendi i ri botror, unë dyshoj që rendi i ri botror do krijohet sepse rendi i ri botror tashmë ekziston. Edhe kjo është vetëm se më rrogja. Çfarë sipas të rendi i ri botror? Rendi i ri i cili diktohet prej interesave të ekonomisë tregut. Po. Edhe këtu mu më mbanë shpresa që nuk do të këtë luftë rejtë botërore. Sepse shtetet si Kina dhe India janë pasuru atë shumë. Do biznes, po. Edhe faktikisht një luftë do e rënon të mirqenjen. Njerëzit harrojnë që një shtetë si Kina që është 1.3 miliard, India që është 1.1 miliard, njerëzit shkaku i këti zhvillimi kanë dalë për varfërisë dhe po dalin nga varfëria. E tash një luftë do e rënonte, që a i bëri pandemia ekonomisë botërore.
imagjino sikur një luftë më e madhe të ndodhte. Fakti që rendi i ri botëror sot diktohet për interesave ekonomike që në këtë rast është varësia dhe kjo është pasojë e globalizmit. Globalizmi ne na ka bërë jetën më të lirë, më të lehtë, ja ka bërë jetën më të lirë. Ti sot del market ke gjithçka. Njerëzit harrojnë që para 30 viteve ne kemi vujt për gjëra themelore. Sot del market çka të dush ke. Kjo është pasojë e globalizmit o kjo. Flet gjithçka. Edhe flet gjithçka, bën gjithçka. Edhe tash, nëse do bëjë një luft, kjo mirëqenje do rënojë. Kjo mua më mbanë shpresën, që nuk është në interesin e superfuqive të vërteta dhe superfuqive të vërteta të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kina, po? Që të ketë një luft të tretë botërore. Kjo mua më mbanë me shpresë, që arsyeja do të mbizotrojë. Ta mbyllim me këtë optimizëm. Por jemi... rendi i ri botëror tashmë ekziston. Belinda, jemi në fund, të lutem, si e shqipton ti atë fall doors, pse jemi probleme anglishte këtu? Fall doors. Fall doors, që janë ato dyert e famshme të blinduara dhe të brendshme të apartamenteve që po rinovoni ju dashur miq dhe mos ju ndani. Është cilësi e jashtëzakonshme, zhurmat ngelin jashtë shtëpisë, po ashtu dhe oksigjeni. Zhurmën e rrethit katror a mbron kjo? Zhurmën e rrethit katror nuk e di, e mbron, kështu që fall doors. Ne jemi te zhurma, Manush. Si? Ne jemi te zhurma rrethit katror se aty është vështirë ta marrësh fjalën te ju. Po. Po pra, kisha dy fjalë për ndikimin e rendit të botëror dhe konfliktit aktual. Historia s'fundmi po ndryshon shumë shpejt, gjë që sjell dhe ndryshime drastike pa. Në të ashtuquajtërin rendi botëror, që ka zona fillon që në 1945, por vërejt në së fund, mi korniza e perspektivës së shumë njerëzve, po ngushtohet vetëm te konflikti Rusi-Ukrajinë dhe te tema nëse të dalë jashtë kuptimeve ose jo. Personalisht mendoj që janë tre cikle që çojnë në daljen e konfliktit jashtëkufime, që është ai financiar, është konflikti i brendshëm dhe i jashtëm. Kur kombinohen këto treja, pastaj mund kemi pasojë më fatale. Njerëzit e krahasojnë shpesh të konfliktin me konflikte të hershme ose luftra më të mëdha. Shpresojmë që mos shkojë deri aty. Por i specifikimi, do më thënë, luftës ekonomike që po bën Rusia me kundrejt vëndeve antarët NATO-s dhe jo vetëm, në rritë dyshimin dhe rritë gjithashtu dhe rezikun që ta kalojnë nga ekonomike në ushtarake. Unë shpresoj që jo. Shpresoj që jo si jesë. Po për ti, më duket pak risk sepse në këtë rast jemi të dyja me aftësi të barabarta, gati ushtarake. Dhe në momenti që ka disbalans, zakonisht një vëndi i shpal luft dhe vëndi tjetër edhe mund të rrishet. Kur janë barabarta, ka më shumë probabilitet për konflikt të zgjeruar. Faleminderit Belinda. Nuk e presim. Belinda kur na vjen këtu na e dritë dhe mos fol për konfliktin. Ngon shkëlqimin tim. Të lutem mungo dhe ta ko që jo. Tu të dominojë rutina dhe të duket fylli që shkëlqen. Eja ta Belinda jam të bëre më keni atë diskutim. Jo, pyet edhe 2 minuta. Mos e kemi kohë. Pyetja ishte dyfisht, domethënë NATO dhe rendi. NATO-ja, ne folëm pak për historinë e NATO-s dhe ata që kanë dy mend në kokë, që e historinë e saj e kuptojnë se çfarë thashun, ne nuk mund të themi gënjeshtra këtu, domethënë do të flasim ato gjëra që i dim dhe e dyta në lidhje me rendin e ribotëror. Unë kur thash që do të ketë luftë Ukrainë-Rusi, këta morë dhe thamë nuk do të ketë. Kur unë kam thënë që konfliktin në Kosovën e Veriut nuk do të shuhet para 2-3 vjetësh, këta u odhën të dy dhe më theshin musulmanin, më theshin që kjo do shuhet, se këshuhet të ashtu. Milenis, Albatrosis ka qëra. Jeta është e bukur, la vita e bella. Tashi, ajo që duat të themun, planet, mos i haroni, janë për depopulim, dhe për gjurmim biometrik në përmjet mikroqipeve. Zhdukja e parasë së kesh dhe kalimi në para digitale. Këto do të realizohen me uri. I keni parë protestat e fermerëve. Duke gënjur me ngrohet globale që trushpilarët i promovojnë. Ja një minutë. Dakord, më lërë flasë të mbyllë. Dakord, tashi, tjetra. Është lufta, si e mendoj unë, inshallah nuk ndodh. Unë mendoj që do të ketë luftë. Mendoj që do të ketë dhe luftë bërthamore. Dhe jo më kot, ajo që ta manja që në fillim që miliarderët po bëjnë bunkerët e tyre, nuk po i bëjnë kot duke siguruar me ushqime. Po qartë, t'i gënjejmë njerëzit neve.
Pa mirë, mirë, po do të thash që grupi kryesor që drejton NATO-n është grupi mbi luftën bërthamore, është shtabi kryesor, pastaj vjen shtabi civil, pastaj vijnë shtabet e tjera të ambasadorëve. Ishte gjithçka, keni live në Top Channel. Belinda, ku do shkosh për Dark sot? Tregoj çik çunave çfarë plani ke për Dark. Jemi në Zyri, në Zvicër. Dhe është shumë bukur, është hera e tretë që jam këtu. Pra, Darkë te bunkeri milionera. Me gjithë aktorët e filmit do donim shumë që të ishit dhe ju. Mund t'ju ftojmë një fundjavë tjetër. Fredin u ajapi, Fredin. Jo, do vim gjithë bashkë. Faleminderit Belinda, të presim këtu. Faleminderit dhe ju dashurmi që ishit me ne. Pas pak lajmet Top Channel. Ishte gjithçka për sot. Do të ketë.